ndëruara nënkryetare kuvendit, ndëruar deputet, qytetar të Republikës Kosovës, kabinet qeveritar. Lidhur me këtë temë mbi rritjen e çmimit të energjisë, dua ta them që para nesh kemi një Kosovë e cila e posedon problemin e njëjtë me shtetet e tjera, por që fatkesisht nuk e posedon qasjen dhe zgjidhjen e njëjtë si shumica e shteteve fqinje evropiane. E kjo është keq, sepse gjithmonë vendet e vogla, si që është vendi ynë, e kanë me vështirë të përballojnë çdo krizë për shkak se kanë më pak resurse dhe mundësi të kufizuara të përballimit të krizave, si që është kjo me energjinë. Madje është për të shqetësuar sepse ekspertët kanë vlerësuar se momentalisht në Kosovë nuk ekzistojnë shumë alternativa për ngrohje në mënyrë që të shmanget ngrohja me rrymë. Të nderuar kolegë, Kosova është në situatë shumë të rënduar energjetike, e që rritja e çmimit të energjisë nuk ka qenë e prishme dhe e duhur për qytetarët, sepse kështu politikisht vetëm e ruaj qeveria kurti e praktikisht u dëmtuan qytetarët e vendit tonë. Një gjendje e tillë e paralajmëruar qysh herët nga ne si opozitë, nga shoqëria civile dhe nga shumë organizata vendore, madje kemi kërkuar që të merrem masa preventive për ta ndaluar këtë krizë, për të shpëtuar xhepin e qytetarit para se të bëhej vonë, nga se vetëm protesta parashihej që do të ishte mjeti i fundit i reagimit gjithë popullor. Dua të ndalem pak tek reagimet dhe të theksoj që edhe KMDLN-ja kohë më parë ka paralajmëruar rritjen e çmimit të energjisë elektrike dhe i ka bërë thirrje qeverisë së Kosovës që kjo rritje të bëhet në përputhje me mundësitë ekonomike të pjesës dërmuese të qytetarëve të Kosovës në mënyrë që ekonomitë familjare të përballojnë këtë rritje duke i menjanuar protestat që në rrethonat të reja janë të pashmangshme. Por rezultati ishte zero, sepse kjo thirrje hasi në vesh të shurdhur, si kurse shumë tema tjera shqetësuese për vendin. Unë e cilësin e antarit të Komisionit për Ekonomi dhe duke e njohur në thelb këtë temë, kom identifikuar dhe sqaruar problemin qysh para gjysmë viti në Komisionin ku për raportim ish ministrat për kacë. E madje edhe këtu në seancë të kuvendit kemi theksuar që Kosova po shkon me një rrugë pa dalje dhe është duke u futur në një krizë të thellë që pasojat do të ndjehen shumë nga qytetarët e Kosovës. Për më shumë, unë dhe grupi parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës kemi kërkuar vazhdimisht që me urgjencë të ndërpritet pagesa a fakturave për serbet në veritë e Kosovës, gjë që jo se nuk është bërë, por ZRE-ja ka kërkuar nga qeveria Kosovës afërsisht 30 milion euro për të paguar rrymën për serbet e veritë të Kosovës. Për vetëm 3 muaj, dhe kështu është arritur diskriminimi i konsumatorëve në baza etnike, ku energjia elektrike, jo që nuk është ndërprerë, por vetëm se është bërë me qëndrushme në veri. Ne si Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës, gjithashtu, këtu në kuvend, kemi kërkuar nga qeveria Kurti që të bëhen zgjidhje e përhershme për energjinë elektrike, si që është ajo me gazin, por çdo herë jemi refuzuar me akuza kinse po bëjmë politikë. Por, ku ndodhet Kosova tani dhe ku po shkojmë? Ne të gjithë e dim që me idenë dhe planet të tarifav diskriminimi i qytetarve thellohet edhe me shumë dhe njëkohësisht humbë zbatimi çdo ligji që garanton barazi duke ndarë qytetarët
në grupe, ata që shpenzojnë deri në 600 kW, ata që shpenzojnë deri në 800 kW, ata deri në 1000 kW dhe shpenzuesi tjerë. Madje, unë mendoj që përveç se është antiligjore, është pamoralshme dhe bje në kundërshtim të plot me të drejtat e njerëzve. Të nderuar qytetar të Republikës Kosovës, në kohën kur nuk ka rritje të pagavë, ku ndimat sociale ka një rritje turpëruese, ku të gjithë artikujt dhe të gjithë shërbimet janë rritur shumë dhe në mënyrë të pa kontroluar, vazhdojnë të rriten, të propozosh dhe të zbatosh rritjen e çmimit të energjisë elektrike, nuk sjell asgjë përpos protestat të mëdha sociale të cilat e dërgojnë Kosovën në çor sokak dhe në krizë politike e ekonomike. Duke mos e zgjatur më shumë, dua të them se kjo qeveri nuk ka strategji për të zgjedhur ngritjen e energjisë elektrike, sepse nuk janë analizuar të gjithë skenaret potencial dhe të përballueshëm financiarisht, dhe nuk ka vizion për të arritur stabilitetin e furnizimit me energji elektrike, si dhe për të ofruar mundësinë e integrimit sa më të madh të burimeve të ripërtrishme të energjisë. Qeveria duhet ta kuptoj që filozofia dhe inxhinieria nuk shkojnë bashkë. E mirë është deri tani kemi parë një qeveri që ka bërë shumë filozofi e pak inxhinieri. Prandaj, edhe kemi këto rezultate të dhimbshme për mirëqenien e qytetarëve të Kosovës. Për fund, prap ju bëj thirrje që të ulni rritjen e energjisë elektrike, e keni qeverinë, e keni shumicën në kuvend, prandaj bëni zgjidhje qytetarëve të Kosovës. Faleminderit. Tani radhën e ka deputetja Jeta Statovci. E nderuara kryesuese, e nderuar kryeministër, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetarë. Pra mund të themi që e vërtit është që po t'ja kishin hallin Kosovës edhe qytetarëve të saj, pa dyshim që ne nuk do të ishim në këtë gjendje që jemi tani. Është në shumë raste pra e pa justifikueshme dhe nuk mund të ndalojmë ose të ndojmë nga proceset e të kaluarës, se si përgjat një periudhe të gjatë kohore nuk arritën që të bëhen projekte konkrete e të realizohen ato projekte dhe tila. E besa numrat flasin të në kohën, pra nëse i marëm statistikat dhe i shikojmë pej vitit 2017 deri në vitin 2021, konsumi pra është rritur për 41%. Kurse sa është investuar në kapacitetit të reja gjeneruse, atëherë është një diskrepancë madhe ku tregohet se kjo vlerë është vetëm 1%. E besa për faktin që asë një herë konsumi nevojshëm nuk arriti të mbulohet me gjenerimin e kapacitetit të nevojshme vendore tona, kjo në lanë një varsi të vazhdueshme edhe një varsi nga importi. E kujtojmë për faktin që varsia nga importi në ndodhi për vite me radhë, gjithashtu duhet të trajtojmë edhe faktin se kush janë dominantët e tregjeve të energjisë në Ballkan. Pra kjo varësi ndikoj direkt në tregjet energjetike edhe kompanit pra të cilat operojnë edhe zhvillojnë aktivitetin e tyre ekonomik, pra kryesisht në Serbi dhe në Bosnje. Pra neve na u sigurua energjia elektrike, mirë po një pjesë pra e fondeve tona vendore shkuan kryesisht në qështjen edhe në investimin e këtyre tregtarëve të cilët jashtë vendin, pra në rast se të investohej në kapacitetet tona vendore, pra një pjesë e tyre shkoj për blerje të përkohshme të rrymës. Befasisht, pra përveç këtyre anomalive ka shi ndërtimit të kapaciteteve, për gjatë shfletimit të dokumentacioneve ne kemi hasur edhe në shumë kontrata të cilët janë mjaft interesante. Një për i kontratave gjithashtu është edhe kontrata me Iber Lepencin, pra ka qenë teme dhe diskutime në kuadrë dhe Komisionit për Ekonomi, mirë po edhe mediatikisht, se si në kohën e krizës pra ishte një kontrat ndërkombëtare, të cilën pra ndërmarjen Iber Lepenc eksportonte energji elektrike e cila ishte me çmime dukë shumë më të lira se sa çmimi i importit. Pra kryesisht përderisa çmimi i energjisë elektrike e cila eksportohej kishte vlerën rreth 38 euro, njëkohësisht institucionet tona duhej të importonin energji elektrike me rreth vlerë me 300 euro për shkak të kontratave ndërkombëtare të cilat ne i gjetëm.
Mirë po, gjithashtu pra ka arsyet gjitha kësaj situatës, nevojës për import, këti vakumi në gjenerimin e kapacitetet nevojshme dhe shumë vendimeve të cilat janë të parësyshëm, në ndodhemi në një situatë që kostoja e kësaj pra duhet të reflektoj diku, e ne e shohëm se kemi edhe disa propozime të cilat në këtë ras kanë ardhur nga zyra regulatorit të energjisë dhe pritet të trajtohen edhe nga një edhe më tutje. Mirë po, pa dyshim, është e pa kuptim se si gjithë debati njëherë për Kosovën C, e cila flitej për rreth 2100 megawatt, ku 100 megawatt tentohej të përdoreshin për konsum vendor, e rreth 1000 tjera të eksportoheshin, ku në këtë ras pra do të poziciononin Kosovën si një fuqi energjetike në raport me eksportimin e megawattve energjetik, sidomos në një rrethant të tillë, e besa edhe diskutime tjera në raport me bloqet e reja të termocentraleve ekzistuese, gjithashtu edhe kompanitë gjermane të cilat u diskutuam, dhe kështu me radhë pra ne shohemi se është nisur për rreth 17 vite një sag e projekteve investive energjetike të cilat asnjëherë nuk realizuan dhe mbetën vetëm pjesë diskutimeve të një pasnjëshme. Analiza logjike të qënë tek një fakt i cili thot se dështimi një pasnjëshëm i projekteve investime energjetike po e shkakton pra rritjen e çmimeve të energjisë elektrike, sepse pa dyshim është faktike që investimet të tila kërkojnë kohë, kërkojnë planifikim të mirëfillt, edhe pa dyshim edhe nuk e amniston të kaluar nga gabimet të cilat ne po na shpërfaqen tani nga kjo krizë energjetike. E sot pra ndodhemi në një situatë ku përkundër 1 miliard investimeve në KEK, ne kemi një efikasitet energjetik minimal. Pra nëse shikojmë bloqet e A-s, pra efikasiteti tyre është rreth 23%, e nëse shikojmë pra bloqet e B-s, atëherë efikasiteti tyre energjetik është 31%, që fletë për asetet të vjetruara dhe pa maksimizim të potencialit të tyre për shkak mos investimeve të sakta dhe të drejta të cilet e përmirësojnë gjendjen e sektorit. E besa edhe konsumi u rrit për gjatë viteve, pra gjatë vitit nga 2017, kur u larguan blok tarifat për shkak të arsyeve të prezentuara nga ana e bordit në atë kohë, pra konsumi ka përceu në 41% edhe kjo u nxit dukshëm për shkak të fluksit të madh të investimeve, ku filloi të futet edhe sistemi i ngrohjes nëpër banesa pra në një intensitet mjaft të lartë. Mirë po ne shohim që qeveria vazhdon të jetë proaktive karshi kësaj situatës të gjetur edhe në disa segmente edhe të trashëguar. Në fillim pra për gjatë vitit 2021 me intervenime rreth 20 milion euro në mënyrë që të mbulohet një pjesë e barrës të situatës në të cilë ndodheshin, e besa dhe kësaj here me subvencionimin e përmendur me rreth 75 milion euro të cilat tenton të bëj një shkallëzim gjithashtu dhe të aletoj barrën karshi situatës të cilën ndodhemi tani. Ne gjithashtu edhe në kuadrë të Komision për Ekonomi, ku do të kemi nisër të ftuar pra përfaqësuesit nga zyra e ZRE-s, do t'i trajtojmë edhe do t'i dërgojmë edhe komentet tona në mënyrë që kjo situatë të merë përgjigjen sa më të saktë dhe sa më të drejtë në qëllimin më të mirë karshi situatës aktuale. Ju faleminderit. Mirë, vazhdojmë. Tani radhën e ka Blerta Adeliu nga Partia Demokratike e Kosovës. Faleminderit shumë e nderuara nënkryetare, nderuar kolegë deputet, ministre, nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Në fakt, jam thellësisht e befasune prej deklaratës kryeministrit, sepse u përmendën këtu me nga zëvendës kryeministri, që në fakt u tentua që opozita të cilësohet si ajo që po e prish këtë, po e them balancin ose po e atakon qeverin, e unë u befasova nga deklarata e kryeministrit kur sot e thot që çmimi i energjisë elektrike paska qenë aq i lirë sa qytetarët e Republikës së Kosovës nuk kanë ditë sa paguajnë. Merreni me mend, nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, kolegë deputet, një kryeministër i cili tallet me qytetarët e këtij vendi dhe sot deklaruat që çmimi paska qenë i tillë sa që ata nuk kanë qenë as vedishëm se cilat janë fakturat e energjisë elektrike që ato i kanë pagu. Tash unë po e pyes zotin kryeministër, a e ka ditur kënë vitin 2019, kur në fushatën zgjedhore deklarohej se çmimi i rrymës është i shtrejt e premtonte që sa po të vinë pushtet do t'a ulë çmimin e energjisë elektrike. A e ka ditur që çmimi i energjisë elektrike paska qenë i lirë
kur i njëjti kryeministër sa ishte në opozitë në vitin 2015, i mori gjithë popullin dhe i vendosi e ju printe protestave duke akuzuar qeverit me radhë për shmim të lartë e energjisë elektrike. Kolegë, po ju pyse dhe juve, a turpnohet pak Albin Kurti sot nga këto deklarata të cilat mua si deputete e disa legislaturave më bëjnë të skuqen. Qysh mundet një njeri të tjetërsohet deri në atë mas, sa që sot të përbi gjitha ato qëndrimet cilat i ka thënë këtë parlament për vite me radhë? A mundet njeri u tjetërsohet deri në atë mas, sa që t'i akuzoj qeverit për rritje të energjisë elektrike sa është në opozit, e sa po të vinë pushtet të deklarohet se çmimi paska qenë aq i lirë, sa që njerës bilas kanë pas haberin sa po pagujnë. A ka ma ofendim? Dhët, përbes, unë sot jam skuqur nga qeveria e cila nuk e mirë pret një bashkëpunim të opozitës që 40 deputet duke pa gjendjen e ranë me cilën është u përballë populli. Dil kryeministër sot këshyri njerës të cilet janë të tronditur nga deklarime që sot i ke bën këtë parlament. Dil sot pyti, a janë të vedishëm sa kanë pagu për vite me radhë, me një standarde dhe ashtu të ullur, me një qeveri e cila nuk e ka rritur as një cent për pagat e këtyre njerëtve, sot deklaruat që nuk kanë qenë vedishëm se pas ka qenë shumë lirë. Pra, përbesu nuk kam koment, dhe thotë sepse 40 deputetet ashtë opozitës kanë nënshkru për të diskutu për krizën me të randë me cilën po përbalët vendi, për rritjen enorme të çmimeve të energjisë elektrike, për shumë familje cilat sot i kanë sytë kani me po në këtë parlament, qka po diskutojnë deputet? A janë këta deputet që të rritet energjia elektrike, të rritet çmimi i energjisë elektrike për familjet kosovare dheri në atë mas, apo të njëjtit një seans tëftuar nga opozita e quajnë seans këtë? U tha sot këtu që qenë ka seans këtë sot, brenga ma e madhe të cilën sot e kanë qytetarët e këti vendi, cilët e presin mujin, fundin e mujit shkurt, për të rëndit edhe ma shumë. Edhe unja me bindun që ata kanë me artë e kryeministri, dhe ai 50.2% që nuk ka di që ka votu me 14 shkurt, ka me ditë sakt që ka me i thonë këti kryeministri kur për balet, me fakturat të rëndune, kur gjysa e pagave të njerëzve të rëndëmt, të njerëzve qytetarëve të këti vendi do të shkonë për pagesën e faturave të energjisë elektrike. Pra, unë e sot pytja që besoj që do duhet mirë të përgjigje nga kjo qeveri, nga kryeministri, zëvendës kryeministri, ministrat, po dhe deputet sot, është një pytje shumë e thjeshtë, kolegë deputet. Çmimi i ngritur i energjisë elektrike, a është i shtrejt për familjet kosovare dhe jetën e tyre, apo jo? Nuk ka këtu kur farë filozofie, a është kjo çmimi i lartë, apo nuk është çmimi i lartë? Përgjigja besoj që dihet sakt prej se cili që jemi sot këtu. Edhe nga vetë ju, deputet të opozitës që sot s'keni guxim, ta thuani se ky çmim është skandalos. Po, çmimi të opozitës, po çmimi i ngritur i rrymës është i shtrejt edhe për shumë familje. Po, jo vetëm që do t'jetë i shtrejt, po e thashë që do t'jetë i pa përbalushëm. Prandaj sot me drejtë është tu një seansi arzakonshme dhe krejt e veçantë prej atyre seansave që ne i kemi pasur para prakisht. Është shumë e rëndësishme sepse do të flitet për synimin dhe vendimin e qeverisë që do t'ua përgjysmoj mirëqenjen qytetarëve të Kosovës. Gjithë e di mirë se me këtë vendim shumë familje do të zvoglohet shporta e tyre familjare. Duke e shtrejtu rrymen, ata do të kenë më pak të holla për gjërat e tyre konsumuese. Shumë fëmijë do të cenohet shkollimi sepse do të blihen më pak për shkollimin e tyre për shkak të kostës përsjellse. E mbas edhe më keq, do të pamundsohet pagesa e rrymës qytetarëve që me mund e me sakrificë kanë qenë taksa paguës të rregullt të Kosovës. Dhe natyrisht, unë jam plotësisht e vedishme që shumica prej nesh në këtë sallë, po edhe më shumë jashtë saj, nuk e dëshirojnë një gjë të tillë. Prandaj, sot paraprakisht ftoj deputetë në fakt majorancës nga gjitha partitë, por veçanërisht ata të vetëvendosjes, që vetëm sot flasim një herë në emër të qytetarëve të Kosovës. Mjaft i keni mashtru. Keni janë pushtet duke thënë se do të zbrisni çmimet. Do të zbriten çmimet për gjërat bazike. Keni thënë për gjitha artikujt ushqimor, për miellin, për vajin, për vezet, për gjitha, për naftën. Keni deklaru se do të ulet importi i gjërave cilat vinë nga Serbia.
keni deklaru se do të ketë bashkim kombëtar. Shihni sot çfarë po ndodh në kufirin, shihni protestat atje. Prandaj sot, të paktën sot flasim në emër të atyre qytetarëve të cilët ju kanë votuar e kanë pritur që vërtet sot të flisni për ta, sepse vërtet janë në gjendje të keqe. Pra, dje kryeministri na tregoi që u kthyen në punë bloku B2 i termocentralit Kosova B. Natyrisht që ky është një lajm i mirë. Por kryeministri nuk u përgjigj në atë çfarë realisht u intereson qytetarëve. Pra, apo a shtrejton kryeministri rrymën qytetarëve të Kosovës apo jo? A do të paguaj në fund të shkurtit fakturat 100% deri në 200% më të shtrejta këta qytetarë apo jo? Nëse po, atë le ta dinë gjithë se ky është vendim vetëm i këtij kryeministri. Ky është vendim vetëm i kësaj qeverie. Pra, pse po e fusni Kosovën në mesin edhe të shteteve që paguajnë më shtrejt energjinë elektrike në Evropë, zot kryeministër? Pse po e bëni këtë gjë? E kuptojmë që energjia është shtrejtuar, po e theni disa herë jeni deklaruar që është çështje e krizës globale dhe çmimi është rritur në gjithë botën, por një rritje kaq e madhe është tërësisht e papërballueshme dhe e papranueshme. A jemi ne më të pasur se Franca? A jemi më të pasur se Finlanda? A jemi ne kosovart më të pasur se Luksemburgu, se Slovenia, Kroacia? Gjitha këto shtete do të paguajnë energji në 20 cent për kilovatur. A është Kosova më e pasur se Norvegjia, zoti kryeministër, sepse mbase mund të jeni më informuar? Natyrisht që jo. Norvegjia, si kur gjitha shtetet tjera që i përmende, kanë GDP-n shumë herë më të lartë se sa Kosova. Ama energjin, natyrisht që energjin e paguajnë më lirë, se sa pretendoni që ju, kryeministër, t'u bëni qytetarëve të Kosovës. Prandaj, uluni në ato karrike, cilat kaq shumë i keni kërkuar, e kaq shumë i keni mashtruar qytetarët për të marrë besimin e tyre, e punoni, zoti kryeministër. Punoni që të gjeni një zgjidhje që qytetarët kenë rrymë të mjaftueshme, por edhe fakturat e tyre të mos u amarin bukën, të mos u amarin gjysmën e pagës mujore. Zgjidhja është e juaja, ashtu si që është edhe vendimi. Për të dyat, zoti Albin Kurti, binduni se do të gjykoheni çdo ditë më shumë nga qytetarët e këtij vendi. Keni menduar se mund të qeverisni më mirë pse tjerët? Ja ku e keni rastin, zoti kryeministër. Dëshmohuni. Pra, kjo është zgjidhje juaj. Apo mendoni që deri në atë pikë shkon ky pushtet juaj që për gjithçka që nuk mund të zgjidhni vetë, t'ia ngarkoni fakturën qytetarëve të Kosovës? Cila do të jetë faktura e radhës që do të ngarkoni mbi familjet kosovare? Çka duhet të japin tjetër qytetarët për dështimet e lartmadrisë suaj? Edhe vazhdoni thirrni sa të doni në dështimet 20 vjeçare të qeverive të kaluara. Nuk mund të thirrni edhe në krizën globale, edhe në pushtetin 20 vjeçar të korruptuar, sepse s'ka një paralele të tillë, është plotësisht një paralele e gabuar. Unë jam e bindur që qytetarët e din pushtetin 20 vjeçar. Ato e tregojnë autostradat, e tregojnë shkollat, e tregojnë institucionet si policia, si ushtria, por edhe reduktimet më të ulta dhe çmimi më i ulët i energjisë elektrike që për vite me radh e kanë pasur qytetarët e Kosovës. E thatë që s'pas kanë ditur, aq i ulët pas ka qenë, sa që s'pas kanë ditur as vetë sa kanë pagu. Prandaj, mirëpriteni këtë thirrje të opozitës sot, që tuleni të punoni e të mos e zbatoni, të mos e pranoni vendimin, propozimin e ZRE-s për rritje të çmimit të energjisë elektrike, zoti kryeministër. Mirë, tani radhën e ka deputeti Armand Zemaj. Faleminderit kryesuese e kuvendit, të nderuar kolegë deputet, qytetarë të Republikës së Kosovës, kryeministri i vendit, kabinet qeveritar. Nuk e di, ndoshta është lajmi i vjetër apo i ri, po e lexova një artikull në New York Times. Një person në Australi e kishte thirrë policinë me arsyetimin se kishte humbur. Dhe prapo insiston në thirrjen. Thirrje edhe dikush nga komshinët e tinaj, po thon një person është duke bërtitur që ka humbur, ku erdhen policia e gjetën kish humbur në bërt vet. 300 metra brenda hapësirës së burrit i kish humbur rruga në bërt vetin. Tash nuk e di
Nështë Rashidi na kishë ndihmua, ka ndë një mekanizëm ndërtu në policia që të ndihmon kryeministrin me gjithë rrugën e duhur për me zgjidh krizën energjetike, apo edhe ty edhe kolege ju ka hub rruga në bërë, e së pëdini asë që kam e na thonë neve, asë që kam ju thonë qytetarve të Republikës së Kosovës. E nisa kështu me tregu se ne mund ngrisim supozime edhe mund ngrisim arsytime, qoftë thjesht edhe akuza dhe kundër akuza, po kriza energjetike e deklaruar, ashtu si që tha dhe vetë kryeministri i vendit, në pjesën e parë të vitit e kaluar, sidomos në mesvitin e kaluar, nga ata të cilët janë shumë të fuqishëm se Republika e Kosovës kishin filluar debatin për sigurimin e energjisë dhe për të përballuar krizën energjetike qytetarë të vendit e tyre. Pikrisht ishte një shembull Greqia, i cili kishte filluar që ishte në verën e këtij viti, po debati kryesor ishte të fokusohet çështë të ndihmoj ekonomive të mesme apo qytetarëve që kanë të ardhurat e pakta. Spaku ata ta përballojnë krizën energjetike. Në këtë kohë kryeministri i vendit, kryeministri jon, ishte duke mbajtur ligjërata për Platonin, Aristotelin pikërisht në Greqi. Domethënë kryeministri i vonu në këtë aspekt nuk keni qenë serioz, edhe për këtë arsye nuk keni qenë në hap, si thuhet, me kohën për të siguruar spaku kontratat e blerjes të rrymës për sezonin e dimrit, edhe që kursejmë miliona nga buxheti varfër i këtij shteti. Andaj, pavarësisht kësaj, ju prapë po vazhdojnë, kryeministër, edhe në konferencat e juaja të vazhdueshme, që të na tregoni se si shpenzohet energjia në orën 5 mëngjesit, si shpenzohet mes ditës, si shpenzohet në mbrëmje, se si ai tregimi me atë gjermanin, amerikanin edhe shqiptarin, se si e zgjon zgjidhjen shqiptarin në fund të e rregullu bojlerin, të e rregullu, të e ndrejsh filterin, të e ndhez turbinën, po në fund fundit përgjigja për qytetarët është apo do një reduktime, apo do një shtrejtime. Do më thonë edhe këto me bindje, edhe me fjalë të mëdha edhe të tjerta. Po harruar edhe margaritarët e ministrës, jo nalë një ata gjustikat, jo hinin nërqe e benura 10, jo nalë një televizionin e gjana tjera që më të vërtet për qytetarët e pjekur të këti vendi, janë më të tjepër se hajgare, se sa zgjidhje e problemeve të caktume. Sot na that edhe diçka tjetër kryeministër, mendoj që e keni bën nga ngarkesa, qytetarët e Republikës së Kosovës nuk fantazojnë, kanë të drejtë të fantazojnë për jetë më të mirë. Po nuk e kanë obligim me fantazu se si zgjidhet kriza energjetike. Është tepër e parasyshme që t'ju thuhet qytetarëve të vendit që po fantazoni se e keni energjinë më të lirë në vend. Para pak kohësh e thanë edhe disa nga kolegët tonë, kini thonë që do të synojmë ulën e çmimit të energjisë, sepse po flajmë mbi qymir ose i kem rezervat e mëdha. Dhe tash po ndodh pikrisht e kundërta. Edhe ata ekspertat që i kshiftuan, dëgjova një emër dhe unë interesova, me thonë të drejtën, për këtë farë Ymer Fizullahin, pikrisht ishte njeriu që e kishte nxit heqjen e blok tarifës. Në elaboratin e tinaj, kishton që heqja blok tarifës, që dhe unë mendoj që është një farë haraqi, tash nuk po marrë të drejtën as me spjegu në aspektin profesional, është një farë loj haraqi që i vendoset qytetarve të mesëm ose kush hargjën ose si hargjën duke detektue e nëzitjen të mos kursimit të rrymës ose të kursimit, por parafrazimi tina ishte që ka qenë nëzitje kursimit të rrymës. Dhe tash ai njeri, e than kolegët, nuk ishte në vëmendjen time, ndoshta edhe nuk ka qenë, ishte kryesuesi i bordit apo çka po di tash çfarë propozime i cili e ka udhëheqë ndryshimin e strukturave tarifave, sidomos në pjesën që lidhet edhe me normat e varfërisë ose matjes së varfërisë në vend. Andaj i nderuar kryeministër, mosveprimi i qeverisë ka sjell këto pasoja të rënda për qytetarët e Kosovës. E kam pyet ministrin e financave, sepse ministria nuk e ka dhënë këtë përgjigje, ku do ne mi marr 75 milion, nga cila kategori do të hiqni këto 75 milion, kënd kemë lënë keq me marrjen e këtyre 75 milionëve,
Si do të shpenzohen, nuk e kemi marrë këtë përgjigje. Përgjigjet janë ofenduese, janë pasoja të 20 vjeçit e nuk e di çka tjetër. E keni për detyrë kryeministër mjau lecu jetën qytetarëve të vendit, jo nga paaftësia mjau ngarku jetën qytetarëve të vendit. Gjone këtë zgjidhje, nuk e di sa mundet me ndihmu opozita, nuk e di edhe cili është roli proaktiv, edhe në dhanin edhe ideve të cilat hasin në dyshime dhe nuk merren seriozisht nga ana e qeverisë, por fokusohni në mënyrë urgjente, nuk janë përheqje kokash apo përgjueti shtrigash të kujdo nga kabineti apo paaftësia e kolegëve që ju i menaxhoni dhe ju heqni, po sido që të jetë shtrejtimi i rrymës i popullit që ju e keni thonë dhe ne e thojmë, po e thonë edhe statistika më të varfër në rajon që shtrejtohet në shifrat e parapara është tepër shqetësues edhe është skandaloz për paaftësinë e ndërmarrjes së veprimeve në kohë dhe paaftësinë e një qeverie që të zgjidhë hallet e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Mirë, tani radhën e ka deputetja Time Kadriaj. Faleminderit nën kryetare e kuvendit, të nderuar të pranishme, kolegë deputet qytetarë të Kosovës. Zoti kryeminister, keni premtuar shumë. Dhe sa ishin e opozit, keni pas zgjedhje për çdo çështje. Keni pas zgjedhje edhe për çështjen e energjisë, të cilën ke thonë që po e paguajmë shtrejt, edhe pse kemi qenë vendi që kemi paguar mas lirti çmimin e energjisë. Andaj duke premtuar shumë dhe me këto premtime të juaja, ju keni marrë besim. Besimin e keni marrë edhe me ato, me motën që e keni përdorë në fushatën zgjedhore. Keni thonë krejt dhe drejt. Dhe nuk e keni ditur se karrika e opozitorit është krejt më ndryshe me karriken e qeveritarit. Dhe unë e po mendoj që ju e keni marrë edhe një mësim, sepse me 14 shkurt murt një besim të lartë, mbi 51% të qytetarëve votuan për qeverin tuaj, ndërsa ju e potë, kur gjo nuk ishte Shën Valentini që a ishte Shën Balutazhi, të cilët ju shpallën si parti opozitore, partin me mes pak të komunat të fituara dhe me një rënje drastike të numrit të votave dhe të besimit të qytetarve. Muajt e fundit këj populli Kosovës e ndje barprin më shumë se gjdo her tjetër u përbal me rritje të qmimev e me zvoglim të cilësi se jetës. Eshte pa pranushme, eshte pa moralshme që ti thuet dikujt jashtë Kosovës, që Kosova nuk ka energji elektrike dhe se qeveria që pretendohet që është normale, që të ketë krizë energjike, sepse është fenomen e problem i të gjitha shteteve. Ne po e kuptojmë se të gjitha shtetet e kanë këtë problematik, po të gjitha shtetet me kohë dhe me afate të caktuara, para se marrë në një krizë të tillë energjetike, kanë bërë zgjidhje në mënyrë që qytetarët mos lajmërohen një javë para se të shtrëngtohet rryma, apo që të merret vendimi për shtrëngtim të rrymës, të ballafaqohen me një situatë që nuk ka zgjidhje. Deri tani kemi kuptuar që propozimi i zyrës së rregullatorit të energjisë dhe vendimi që qeverisë kurti ka shkaktuar konfuzion dhe kritika në Kosovë për ngritjen që po mendohet të tarifave të energjisë së shpenzuar elektrike. E kjo nuk mund të vlerësohet ndryshe, përveç se keq menaxhim i qeverisë mbi energjinë dhe udhëheqje shtetërore dobët e cila nuk po mund të zgjidh asnjë problem të këtij shteti. Të nderuar kolegë, mendoj që qeveria kurti duhet të kërkoj falje para qytetarëve të Kosovës, si dhe para institucioneve private publike dhe në këtë duhet të tërhiqet mbrapa dhe duhet të refuzoni vendimin për shtrëngtimin e energjisë elektrike. E them në këtë mënyrë, sepse çdo justifikim nuk do të merret seriozisht nga askush, nga se qysh në pranverë është dashur të bëhen përgatitjet nga organet kompetente që janë në kompetencat e Ministrisë së Ekonomisë dhe të Qeverisë së Kosovës. Ne kemi parë sistemin e tarifave dhe nuk pajtohemi me mënyrën e ndarjes në kategori në bazë të shpenzimit të energjisë, sepse krijon keqkuptime dhe dallime mes qytetarëve në shtetin tonë. Me këto tarifa po e kufizoni shportën e familjarëve kosovar, po e kufizoni beshëmbathin e qytetarëve, po kufizoni jetën e tyre, apo me një fjalë, po e bëni Kosovën vend më të padëshirueshme për të jetuar. Këto veprime për të rritur tarifat e energjisë dhe pastaj për të financuar
ato tarifa nga i njëti institucion shtetëror është paradoksale me llojin e vet, apo ndryshe mund të quhet bie dhe paros publike nga beqeveria e cila po mbulon humbjet e veta dhe lëshimin e madh që ka bërë duke mos e përgatitur për energji, duke mos e përgatitur për energji për stinën e dimrit. Neve si opozit, jemi të brengosur, por nuk kemi se si t'ju ndimojmë dhe me qëfar metoda do të funksionon ju si qeveri. Neve na intereson që të mos keqë përdoret para e publike dhe që qytetarët të kenë energji elektrike, po dhe shmimit të jeti arsyshëm. E në këtë pjesë, keni rënë nga provimi, sepse keni sjellë dy të këqija të para, duke keqë përdorën para të shtetit dhe dyta duke lënë qytetarët në terë e me qmime galonëm të të mërshme. Nuk dua të zgjate me shumë, për ju lusë që të jeni me vigilent nëse cilën hapë që bëni në raport me efikasitetin e udhëheqjet të shtetit. Keni premtuar se do të bëni bashkem komtar dhe shifne kryeministri Kurti që a keni bërë. Keni mbyllë pikat kufitore duke kërkuar nga qytetarët e Shqipërisë, nga qytetarët e Preshevës me të Begjit Bejanopsit, nga shqiptarët e Macedonisë që të kenë dozën e tretë e vaksionimit. Ajde një zoti Kurti, sa qytetarët e Kosovës që janë vaksionuar me dozën e tretë? 52.000 qytetarë. Nëse tash edhe Shqipëria dhe këto vende vendosin reciprocitet në këtë çështje, atëherë veç 50.000 qytetarë të Kosovës mund të votojnë në këto vende, ndërsa pjesën tjetër dikon 1.000.000-1.200.000 do ta izolani. Punani, keni premtuar, është në dorën tuaj dhe mos vajtoni. Faleminderit. Tani ministra Rizvanulli ka fjalën. Faleminderit shumë. Edhe njëherë dua t'i përsëris disa fakte. Keq informatat nëse i përmendni disa herë dhe nëse i përsëritni ato nuk bëhen të vërteta. 21 centri për shembull nuk bëhet i vërtet nëse vazhdoni me përmend. Deri po bëhemi shtetin ndër 10 shtetet me energji më të shtrejt në Evropë, nëse e përsëritni sa do herë që e përsëritni, kjo nuk bëhet e vërtet prapë. Me që ju po i përsëritni të pavërtetat, unë po i përsëris edhe një herë të vërtetat. Nëse shkoni pak më poshtë në raportin e ZRE, se keni verzionin i cili reflekton subvencionimin e qeverisë, i cili është dhe në atë kohë, i ka paraprirë këtë diskutime në mënyrë që të mos lejoj të krijoj panik të qytetarë, duke qenë të vedishëm se çmime do të jenë të pabërvalueshme, është një situatë jashtëzakonshme, kemi qenë proaktiv, shifrat e subvencionit janë reflektuar në raport dhe mund t'i referoheni atyre. Nëse ju nuk e bëni këtë, më lejoni unë ta bëj këtë për hir të qytetarëve. Deri në 600 kWh, ashtu siç ka qenë për familjet, 6.9 cent ditën, 2.9 cent natën, si që ka qenë, pa rritje, pa subvencionimit bëhet. Për konsumin mbi 600 kWh, vetëm për pjesën e konsumit mbi 600 kWh, për ata që shpenzojnë më shumë se 600 kWh, 14 cent ditën, 6 cent natën, nuk ka askund as një 21 cent pas subvencionimit. Mesatarja, duke reflektuar këto shifra që dalojnë nga dita në natë, që dalojnë nga 9-600 dhe mbi 600, mesatarja llogaritet të jetë 7.6 cent, që ende mbetet më e lira në Evropë me përjashtim të Ukrainës. Për bizneset, është para pa rritje 9% fillimisht, pas subvencionit është bërë 0, pa rritje. Këto janë faktet. Tash, do çështje tjera që po përmenden, që janë përmend disa herë, si ajo se çfarë kemi bërë ose çfarë nuk kemi bërë që të përgatitemi ose a jemi përgatitur me kohë ajo. Janë është një gjë që ka mundur të bëhet më shumë. Në fakt nuk ka mundur. Ndërtimi i kapaciteteve të reja kërkon 6 vite.
Rindërtimi ndo një bloku të Kosovës o, kërkon 2 vite. Këto nuk kanë mundur të bëhen për 6 muaj. Ekziston një farë miti, të cilin nuk e di kush e ka zbuluar, por është bërë një farë e vërtete që tash të gjithë po e din, po që në fakt nuk ka kur farë baze, e kjo është që kanë mundur të blehet energjia me kontrata afatgjata. Më thoni cili shtet në Evropë e ka arritur ta evitoj krizën përmes kontratave afatgjata. Për më tepër, në cilin vend është zbut përmes kontratave afatgjata. Në Evropë që një kohë kontratat afatgjata nuk përdoren më, përdoret day ahead market, blerja energjisë një ditë përpara, për rritje të konkurencës e arsye të tjera. Në fakt kjo mund tjetë një prej arsyet e krizës nëse i lexoni që ka po flitet në mesin e ekspertve dhe organizatave që merret për këtë. Mirë po definitivisht Kosova nuk është e vetme në këtë. Në fakt kur ka pasur kontrata afatgjata, këto kontrata janë ndalur, sepse kontratat e ka një penalti, pezojmë 50 euro, por edhe kur në rastin kur ke bler energji me 50 ose 100 ose 150 euro, po çmimi ka arritur 400-500 euro, ka qenë më e dobishme që të shkëputën kontratat. Edhe në rastet e rralla kur kanë qenë. Andaj ju lutem harrojeni këtë mit. Nëse edhe supozojmë që ka mundur të blehen kontratat, të blehet fakt energjia, duhet ta dini dhe këtë e kam sqaruar dhe ma herët, që qeveria nuk e blen energjin, është furnizuese, të cilin e keni privatizuar së bashku me distribucionin, e i cili, nëse ka pasur mundësi, është dashur t'i shohë këto. Zyra e regulatorit të energjisë, të cilin e keni në komision parlamentar nesër nëse nuk gabëj, mund të apyet një zyrën e regulatorit të energjis nëse ka pasur hapsir ose nëse duhet, a i ka marë kesko të gjitha masat dhe nëse ka pasur masat që nuk janë marë, atëherë a duhet të reflektohet kjo në ulljen e fitimit apo jo. Shtetet tjera i kanë shpalur krizën 2 muaj më parë, 3 muaj më parë e tjera. Sigurisht, sepse shtetet tjera kanë qenë të prekura nga kriza më herët, sepse problemi ynë është kryesisht gjatë viteve të dimrit. Cili ka qenë plani, s'ka pas plan e tjera. Plani ka qenë që të subvencionohet. Vlerësimi ka qenë në fund të nëntorit, kur ka ardhur raporti i task force-s të cilin e kam themeluar në fillim të nëntorit, ka qenë që me 13 milion euro mund të mbyllet pa rritje të tarifave, me 13 milion euro mund të subvencionohet komplet importi deri në fund të dhjetorin, ndërsa me 42 milion euro deri në prill. Mirë po, situata është përketësuar ndërko, me rënjën e bloku të Kosovës B dhe me arritjen e qmimeve rekorde në tregun e energjis, të cilat ka qenë deri dy fish më të ljarta me ato se të cilat i ka parapar task force-a. Tani edhe njëherë, dua ta përsëris që kjo krizë duhet të jetë në një i ka shpërfaqur të gjitha mangësit dhe dobësit e sistemit tonë energjetik, të cilat kanë ardhur si pasojë vendimeve të gabueshme ose mos vendimeve për 20 vitet e kaluara. Mirë po këtë duhet ta shohim edhe një mundësi për t'i bërë gjërat më mirë, për t'i bërë gjërat siç duhet, për të promovuar eficiencën e energjisë, për të promovuar burimet e ripërtreshme të energjisë, për të revitalizuar kapacitetet tona ekzistuese në mënyrë që të mos gjendemi në situata të tilla dhe kaq të ndjeshëm ndaj krizave eventuale të jashtme në të ardhmen. Faleminderit. Kemi një replik nga Abilar Tahiri dhe një replik nga Hikmete Bajrami. Vazhdojnë. Faleminderit. Ministri kisha pas qef mu kursy pak prej të pavërtetave, sepse me dementu institucionet e cilat janë nën ministrin tonde, që ti mbikëqyrë që është Iber Lepenci nuk është mirë. Iber Lepenci së dhe shet, do më thonë dikun 50 euro nëse zgaboj megavatin e energjisë elektrike. Kontrat që është bëma herët. Pra, ti thu që nuk ka mundësi me siguru energji elektrike me kontratat më hershme, ndërsa Republika Kosovës, qash pak sa ka si Iber Lepenci, është duke i shit një kompanije, pra me 50 euro megavatin a 60, sa kemi diskutu në seancën e kalume, dhe të fesh ma lirë se sa që është duke shku tash në bursën tërkomtare. Pra, këty vetë institucionet tona demantojnë në këto që apo e thu.
Në anën tjetër, sa i përket planifikimit, tregom qysh është e mundur në vitin 2019, vitin 2020 me pas shkëmbim dikun deri në 100.000 megawatt me Republikën e Shqipërisë, në vitin e kaluar që keni qeverisë ju i kemi vetëm 7.000 megawatt. Pra pse s'keni një bashkëpunim pak më të mirë qysh kemi pas në të kaluarën me Republikën e Shqipërisë? Na ekziston një mundësi, ata e kanë të bazuar prodhimin e energjisë elektrike në hidro, ne e kemi në termo. Prandaj ne kemi mundësi me furnizuar më shumë verës, ata kanë mundësi me furnizuar më shumë dimrit, sepse për shkak të treshura, për shkak të funksionimit më të mirë të hidrocentraleve. Prandaj mendoj që këtu planifikimi është një pikë çështjeve që juve ju mungon më së shumti. Ju keni probleme jashtëzakonisht mëdha në funksionim dhe në planifikim. Pra mungesa e dijes normalisht e shkakton tani edhe dëme të tjera në planifikim. Faleminderit. Ministre, po i marrëm të gjitha replikat edhe më së ndaj mundesh me ju përgjigj. Zonja Hikmete Bajrami me kartel të Arbengashit. Faleminderit shumë nën kryetare. Ministre, pavarësisht që dikush edhe mund të thotë pavërteta dhe mund të përsërisim edhe të vërtetat edhe të pavërtetat, ajo që është fakt sot edhe dokumentin që e kemë përpara, propozimin nga raporti konsultativ i ZRE-s, është që fatura çmimet e energjisë elektrike po rriten për 42%. Se a i paguajmë me subvencionet e qeverisë, apo i paguajmë me fatura nga ana e vetë qytetarëve, dhe me thonë këto janë parat e taksa paguzve të Republikës e Kosovës, por 42 milion është çmimi, është kostoja që, 42% është kostoja që përna ngritet, edhe këtu janë 132 milion lejimi të hyrave mbi ato që ishin të lejuara që në fillim të vitit për Kecin edhe Keskon. Çështja është se qysh po i shpërndani ju këtu. Do thotë ju keni vendosur që ta subvenciononi energjinë elektrike 75 milion të taksave të gjithë qytetarëve të Republikës të Kosovës, ti subvenciononi 69% të ekonomive familjare dhe komplet sektorin e biznesit, ndërkohë që ti ngarkoni me 107% ngritje të tarifës e ullë dhe tarifës e lartë 29% të ekonomive familjare, dhe kjo është tepër diskriminuese. Po e them edhe një herë, është fakt, është në raportin konsultativ, janë dhëna sakta, nuk po themi asgjë të pasakt, tarifa e lartë rritet prej 6.75 cent në 14 cent, tarifa e ullë të rritet prej 2.98 cent në 7 cent, dhe kjo nënkupton rritje prej 107% për tarifën e ullë, 107% për tarifën e lartë. Dhe nuk është mit krimi kontratave afatgjata. Ta kemi përmend se anëse në 28 djetorit, Malta ka bo kontrata dyvjeqare, kontratat që i kemi me Shqiprin, që kemi marrë energjia dhe do i këthejmë. Kemi edhe një replik nga Armen Zemaj dhe Besian Mustafa. Ministre, qeveri, sepse jetë të folë në emën qeveris, ne po mundohemi me kontribu me tërheq vrejtjen që keq e keni. Ti, kërkoj falje që po drejtona ti, ju, po insiston, po thu keq e kom edhe s'nal në heq. Dhe më thonë, kjo është qasja e juaj. E përmendën edhe kolegët mi, dhe ishtë edhe në të theksoj tregun e përbashkët me Shqipëri, nuk po ndëgjohet në fjallorin e juaj, ma që pompozitet cilin e kini pas në të kalum, mund të shfridzoni edhe këto marveshe, asë një fjallë nuk e thua, e cili do të aletëson të kalimin ose të i kalimin e kësaj krize. Edhe njëherë po pës, tregona kuvendit të Republikës e Kosovës, ku do në mi marë 75 milion euro për subvencion të energjisë elektrike. Tregona e ki për obligime nga tregu, ku do në mi marë. Besian Mustafa për një replik. Faleminderit Kryesuese, nderuar ministre, jeni ekonomiste, zonja, për fatkeqësisht keni vendosur që në këtë kuvent mos silleni të përgjigjeni si ekonomiste, por fatkeqësisht si ideologe. Ministre, të dytë jemi ekonomist dhe e dim që subvencionet
qeveria i paguan nga buxheti, buxheti vjen nga tatim paguesit, pra nga qytetarët. Pra thjesht po thoni nuk po i paguajnë qytetarët sepse po amarim nga xhepi i majtë e pastaj po e paguajmë, ata vetë paguajnë faturën nga xhepi i djathtë. Në fund të ditës, pavarësisht se si paguajmë, paguajmë ose ju do të paguani nga xhepi i qytetarëve e jo nga një konto fiktive ku gjenden 75 milion euro. E para dhe e dyta, ministre, ende nuk na keni treguar, përveç pyetjes që bëri deputeti Zema se ku do i merrni këto fonde, nuk na keni treguar si do i paguani këto fonde. Këtë subvencionim, kemi dëgjuar deklaratet e juaja publike se nuk do i paguani asnjërs nga kompanive private, por nuk keni saktësuar se si do të paguani këtë subvencion prej 75 milion eurove. Besoj, e dini dhe ju që keni obligim kushtetues e politike moral ndaj qytetarëve të Kosovës, të paktën që ti sqaroni këto çështje. Faleminderit. Ministri tani e keni fjalën, 4 minuta kundër replikë për 4 replikat. Faleminderit të gjithëve për pyetjet. Soj përket kontratës i Pëllepencit, me të informuar për këtë kontratë, unë kam kërkuar nga përmes njësisë për monitorimit të ndërmarjeve publike, që të marrë informata nga ndërmarja publike i Pëllepencit për këta kapacitetin prej 35 megawatt të cilin e posedon Ujmani. Dhe jam informuar se kjo kontratë ka klauzolë arbitrajë, si shumë kontratat të tjera që janë lidur nga institucionet tona e ka ndërmarjet publike e që na kushtojnë me qindra, mira e me milion në muaj. Rrjedhimisht kontrata nuk ka mundur të ndërprehet, duke qenë se është llogaritur që dëmet mund të jenë më të mëdha se sa përfitimet nga ndërprerja e kontratës. Megjithatë, unë kam kërkuar nga ndërmarrja përmes njësisë gjithmonë dhe përmes bordit që të shqyrtohen mundësitë për të dalë nga kjo kontratë e dëmshme ekziston. Është bërë nga një kryeshef të cilin e keni vënë ju dhe është aprovuar nga një bërë të cilin e keni vënë ju gjatë qeverisë tuaj. Bordi të cilin e kemi vendosur ne e ka dërguar kontratën në njësim për krime ekonomike, për hetuesi të krimeve ekonomike në policinë e Kosovës. Ndërmarja veç e ka marrë një dënim nga zëreja për këtë kontrat, besoj që do të përfundoj në prokurori dhe shpresoj që do të ndërprejhet pa dëme ekonomike për ndërmarjen e që shpresoj që do të mund të shrydzojmë energjinë e prodhuar nga Ujmani, sa do pak që është ajo për të zbutur krizën. Me Shqiprin, bashkëpunimi me Shqiprin, nuk e di pse po thoni që nuk ka bashkëpunim me Shqipërinë. Në fakt, po përmend një shifra prej të kaluarës, një ndër gjërat e para që i kemi bërë dhe për këtë kam raportuar edhe në komision parlamentar edhe në seancë plenare, një ndër gjërat e para që i kam bërë kur jemi prekur nga kriza ka qenë të takoj zëvendës ministrin e Shqipërisë të energjisë dhe infrastrukturës, dhe kam biseduar edhe me ministrën, edhe kemi biseduar edhe me zëvendës kryeministrin. Fakti që ndron që gjatë kësaj krize Shqipëria është prekur njëjtë nëse jo më ketë se ne. Ata veç i kanë dhënë 180 milion euro në formë të garancisë bankare dhe veç kanë pasë rritje të tarifave 10% paranesh. Rritja prej 42% në fakt pas subvencionit në mënyrë lineare nëse trajtohet, rritja prej 42% në fakt bëhet 26%, thatë po i subvencionojnë 61% të familjeve, në fakt po subvencionohen 100% të familjeve. Ata të cilët konsumojnë 9-600 kW po subvencionohen plotësisht, rritja po subvencionohet plotësisht, ndërsa ata të cilët po konsumojnë mbi 600 kW, për 600 kW të po rritja po subvencionohet plotësisht, ndërsa për mbi 600 kW po subvencionohet gjysma e rritjes të cilën do të paguenin me tarifat e propozuara. Rasti Maltës, nuk e di çfarë po i referoheni. Malta ka pasur një kontratë 3-vjeçare për LNG, e cila është e njohur në Evropë për afera korruptive.
Kjo s'ka donë në prill të vitit 2022, kur pritet që do të ketë rritje të mëdha të çmimit të energjisë elektrike. Ndërsa, sa i përket, duke qenë se Malta është, ishull, e ka një linë interkoneksioni me Italinë, e cila ka qenë e prishur një kohë, herë ka funksionuar kohë pas kohë, mirë po, është dashur të ndërprehet ku paskohet gjatë vitit 2021, duke qenë se çmimi i importit ka arritur deri me në 37 cent për kilovatorë. Ky është shembulli të cilit po i referoheni. Në rregull, mbasi vetë deputetët po kërkojnë që të japë të sharem në kërkesën e tyne, kështu që vazhdojnë i fjallën për ministrën. Nga do të merën këto 75 milione, kam thënë edhe më herët, dhe më duket edhe ministri i financave ka sharuar nëse zgaboj në një konferencë. Unë kam thënë, besoj që nga kontingjenca, që në buxhet janë dorë 100 milion për kontingjencë si vjetë, ose nga mjetet për i më këmbje nga pandemia, mirë po prapo them, kjo është më e pyetje më e mirë për ministrin e financave se sa për mua. Sa i përket asaj se si do të shpenzohen, destinacioni përfundimtar është subvencionimi i faturave të konsumatorëve dhe qytetarëve dhe bizneseve. Dhe asnjë cent nuk përfundon në xhepat e Keskos ose Kecit nëse kjo ju brengost, kjo na brengost të gjithëve në fakt. Sa i përket mekanizmit se si do të shkojë, mund të bëhet në mënyra të ndryshme, për këtë kam kërkuar një mënyrë që dizajnohet një mekanizëm që është eficient dhe sa më i thjesht për qytetarët dhe për të gjitha aktorët të sektorit, kam kërkuar nga ekspertët e fushës që ta dizajnojnë këtë. Faleminderit shumë, mendoj që kjo ishte e tërë. Nuk mundesh kundër ke pat replik. Kundër replik, në rregull jena, vazhdo. Një minut kundër replik. Jo, zotri Tahiri, vjen keq se kanë qenë, të gjithë e keni pas replik, dhe ka qenë 4 minuta kundër replik për të gjithë. Nga... Tani fjallën do t'ja e për krye ministrit, përshka që u trajtun disa qështje dhe besoj që do një të ndëgjoni për gjigjen e ti. Faleminderit nën kryetare, disa sqarime nga diskutimet që u bën. E para, pati një referencë tek një deklaratë e imja në fushatën zgjedhore, jo në këto zgjedhjet e fundit të 14 shkurtit 2021, por në fushatën për zgjedhjet e 6 tetorit 2019. Në atë fushat është e vërtet që unë kam thënë e synojmë ulljen e çmimit. Edhe me siguri që ne e synojmë ulljen e çmimit. Por duhet ta keni një gjë parasysh, në një fushat zgjedhore, unë nuk jap as zotime dhe as premtime për vitin e parë, po për 4 vjetë. Është shumë interesant që një numër i madh i kritikave që i bëhet qeverisë sonë, i bëhet si kur tishim vitin 2024. Është vetëm viti 2022. Ka mundësi që këta 10 muaj u janë dukur shumë gjatë në pozitë. Ama viti është vetëm 2022. Nuk është 2024. Pra nuk jemi në përmbylljet mandatit, jemi në fillim mandatit. Ende nuk është bërë asnjë vit i mandatit ton dhe ju kërkoni prej nesh që ne t'i realizojmë premtimet tona 4 vjeqare. Dhe atë jo të kësaj fushate, të fundit, pa të asaj, para kësaj. Pra, shikoni me qëfar standardi na matë një neve. Me fjallë tjera,
kundërshtarët ton i kanë pritjet për neve më të mëdha se votuesit ton. Votuesit ton po kërkojnë që ne të realizojmë premtimet për 4 vjet, ju po kërkoni për 10 muaj. Me fjalë tjera, pritjet e opozitës për këtë qeverinë janë më të mëdha edhe se të popullit të Kosovës. Pra, ky është sqarimi sa i përket deklaratës sime nga shtatori 2019, ku kemi thënë që ne synojmë ulën e çmimit. Dhe shikojni se çfarë kam thënë në plotni, sepse kemi burime energjetike. E për këtë duhet shihet programi ynë. E programi ynë është ai të cilën ua kam treguar edhe këtu, është edhe për rindërtimin e Kosovës A, edhe për dy bloqet të reja të Kosova B. Qysh nga viti 2013? Pra, në dritën e një zhvillimit të tillë energjetik ulën çmimet. Nuk ulën çmimet pse bëjmë rezolutë në guvern. A kuptoni? Matej, një deputet e tha se çmimet janë skandaloze në Kosovë. Para se të jenë në Kosovë skandaloze, janë bursën ndërkombëtare skandaloze. Pra, sot në HUPEX, çmimi bazë për 1 megavator ishte 246 euro, ndërkaq çmimi i pikut ku ne përgjithsisht blejmë 281 euro për megavator. Pra, mës pari, çmimin bursën ndërkombëtare energjetike është skandaloz, para se të jetë skandaloz të në Kosovë. Matej, ka me dekada që qytetarët e Republikës Kosovës e paguajnë energjinë elektrike, por unë po e ritheksoj, jo qytetarët në përgjithsi, por numri më i madh i qytetarëve që nuk kanë qenë në dieni se sa ka qenë fatura mujore është në qëto 4 vjetë të fundit. Prej kur është hequr blok tarifa. Numri më i madh është prej kur është hequr blok tarifa. Sepse është bërë më lirë të ngrohesh me energji elektrike të kekut se sa me pelet e me dru. A kuptoni? Kjo është fakt. Unë s'po them që shumica e qytetarëve nuk e dinë sa është fatura. Po po them numër më të madh qytetarëve që nuk e kanë ditur sa është fatura mujore keni pas në 4 vjetë të fundit. Numëri më i madh është në këto 4 vjetë të fundit. S'po them shumica as të gjithë. Më tutje, unë kam mirë kuptim për dëshirat. Unë besoj që njeriu është subjekti dëshirës. Ne jemi ata që jemi si njerëz dhe për shkak se dëshirojmë. Mirë po, as subvencion, as shkyqje, as shtrejtim, është regjistri fantazis. Fantazia nuk është zgjidhje. Unë po ju ftoj të zbrisni në tokë dhe të diskutojmë, sepse kreativiteti edhe njëherë nënkupton propozime të realizueshme, e jo përfytyrim të një bote imagjinare që s'realizohet kur. Ju mund ta përfytyroni një botë të tillë, ku s'ka as shkyqje, as shtrejtim, as subvencion. Po ajo është fantazi, nuk është realitet. Kam mirë kuptim për dëshirën. Se cili prej neve kemi dëshira, po fantazia nuk është zgjidhje. Kemi disa replika. Fillojmë me deputetin Ramush Haradinaj. Si më le. Nëse kryeministri Kurti thashe nuk e kom thonë këtë fushat, po në thot tjetër, që i bjen, pra shihne, na kemi faji, na që kem qeverisë që 20 vjetë, se nuk o rritë shmimi që 20 vjetë i energjisë. Kryeministër, beso, na jemi fajtorë, nuk është rritë shmimi. Bile, dhe që s'po dinë, sa e kanë fakturën, ka fajtorë. Një për dy në eve dhe une, se nuk kërri qmimi, që ka ra mu përbal me shtesha në faktur që ata me fqyrë që i ka gjerë.
Kryeministër, në unë e di që zgjidhet lehtë as ka, kjo nuk është një zgjidhje lehtë dhe nuk po flasim për diçka krejt thjesht as fantazi, po besoj me disa deklarata edhe deklarata të mia për kravatën javë këshkusat. Faleminderit shumë. Tani radhën e ka për replik, Abelard Tahiri. Faleminderit kryesuese. Kryeministër, ti do duhej me bo veprimin tënë edhe me liru energjinë elektrike, sepse gjendja prej 2019-es nuk ka ndryshuar në vendin tonë. A e kupton, nuk është rritë ma shumë as nuk është zvoglu. Është e njëjta. Pra, deklarata jote vlenë edhe sot për qatë shmim, sepse jemi në të njëjten. Në të njëjten. Pra, krejtë që ka kemi bo ma keq, është koordinimi jonë në dërë institucional dhe menajimi i kekut. Kur po thamë koordinim, jo vetëm dërë institucional, po edhe në dërë shtetëror. Ne i kërkojmë ministres përgjithësi, llogari, për mos bashkëpunim me shtetin shqiptar në raport të këmbimit të energjisë elektrike verë dimen, kur ata prodhojnë hidro, ne në termo, kjo delë nga ka zë për takime. Po kjo është vërtet skandalozë dhe pa përgjithësi e madhe. Kësoj nuk i duhet ma shumë se dy herë me dalë në vëltuar edhe me demantu vetën e vetë. Ku thët nuk ka kontratat menshme se nuk bohen ato, edhe thët nuk di ka po i gjeni ju, nështë thot tjetërën, më një moment tjetër del thët po, thët ko ka i Berlepencit, du të me shkum prokurori shumë mirë, edhe ne kemi kërku, qka do që ka me shkum prokurori, du të me shkum prokurori. Mirë po, mos e demantoni vetën e ju. Hajde pak të në të përgaditin qëtë seans me prezentu gjendin reale qëfore është dhe kuptoni rrethonat në cilat e qeveris një vendit. Kuptoni, arrini mi kuptu. Pra, ne po të kërkujmë asë gjë më shumë, asë më pak, vetëm se realizoje qëllimin që ke pos në vitin 2019. Nuk kanë ndryshu gjendja në Kosovë, furnizimi është i njëjtë. Furnizimi është i njëjtë. Pra, vetëm bëja atë që ju ke premtu qytetarëve të Republikës Kosovës. Tash, këtu po dele dhe po na thu, fushot a ko fushot, nash të oko një farloj fantazije jo t'ja në atë ko, tash po përbollu me realitetin. Pa atër në qitë Kosovë gjetu. Në qitë Kosovë në qytyn e qytetarëve që s'pas kanë ditë so pagujnë energjinë elektrike se ku ka konë te për lirë, për 20 vjetë. Tash po vjen ti, e përshtin mesin edhe të vendëve ma shtrajt. Replika e tret është nga Blerta Adeliu. Kryeministër, me thonë drejtën pak befasi me dëgju të i trajtusit pa dishëm qytetarët e këti veni. Që ata janë tash njëti që kanë votu 50.2%? Dhe nëse ju s'keni memorje, e sot u deklarut këtu, thatë shumë deklarata, thanë që ka pas përftyrim të një bote imaginare. Vetës tu janë i këta, zoti kryeministër. Ju keni përftyru një bote imaginare, kur në vitin 2019, keni thonë që përkërkoj synimi ymi në fushat ka qenë që të ullet qëmimi energjisë elektrike. E njëta botë është në cilën ne po jetojmë pas dy viteve, zoti kryeministër. Nëse nuk keni pas botë imaginare, e keni qenë ferme njerë që të kanë besu dilësot dhe kthejmë rapa propozimi në zërëjës. Ka zëju njerëzve që nuk ka botë imaginare, por Albin Kurti është ai njëti që ka dalë në fushat, i ka qitë në protesta besa edhe i ka leon njerëz, mrapa tim i shku me radhë, e sot sot me shumë leci dhe thotë, qërë, u ka në fushat, se s'ko ka konë kurgjaja farpune. Fushat, njerës duhet me kuptu që sot pas kaq viteve, na po flasim për gjana reale, edhe po monohum me u deklaru që dëshira, fantazia, apo realiteti, si që thatë, zoti kryeministër, janë largë për i këtyne gjanave reale, si që po të shohim ne ty sot. E kemi edhe një replik, është e fundit nga Jeta Statovci. Faleminderit kryesuese, po ndëgjoj shpeshër nga debatet tu që po përmendit edhe çështja e kontratave paraprake rreth blerjes energjisë elektrike, mirë po ndoshta edhe po harrohet fakti që çështja e furnizimit me energji elektrike veç është e privatizuar. Edhe kjo e sjell pra situatën që ai bën kontraktim ditore ose brenda ditës të energjisë elektrike, kështu që të vënë në një pozicion që në situatën përfundimtare, pra në këtë rast furnitori të sjell pra vlerën e kostos së furnizimit, karshi vlerës së inkasimit. Edhe kjo po i shkakton pra edhe këto ngritje në tarifa, sepse janë situata të ndërlidhura, andaj edhe shpeshherë po ju duhet më rikthy edhe situatave paraprake, se edhe te çështja e furnizimit ti po arballesh me një situatë ku ti e ke të licencuar një furnitor edhe e ke të licencuar importuesin kryesor në këtë rast, i cili operon me një vlerë më të madhe kuadër të tregut. Faleminderit.
Tani e ka fjallën kryeministri për kundërreplik dhe nuk ka kundërreplik në kundërreplik. Të sharojme. Sa më shkurt po përpiqem, unë nuk u orvata të shfajsohëm që ka qenë një fushat para këtyre zgjedhjeve. Jo, lirish mund të referoheni edhe çfar kam deklaruar në fushatën e majit e qershorit 2017. Absolutisht jo. Arsyeja pse thash para këtyre zgjedhjeve është për shkak se deklarata ime po vendoset në kontekstin e fitores 50.28%. Kjo është një palë zgjedhje më herët, kur kemi dalë të parët, po si kemi pasë shumicën. Është veç saksim konteksti. Nuk jam duke u përpjekur shfajsohem ndaj asnjërit për jush. Lirish shikoni edhe çfarë kam thënë në 2014, edhe në 2010, edhe në 2017. Nuk ka kur farë problemi. Veç po e saksoj kontekstin, sepse akuza që mbohej lidhur me 50.28%. E kjo deklarat nuk është e zgjedhjeve të fundit. E para, edhe e dyta është e vërtet. Ne jemi arrestuar duke e kundërshtuar privatizimin e shpërndarjes edhe të furnizimit. Shumë gjëra nuk do të kisha dëshiruar të jenë siç janë. Po duhet të orvatem e të ropatem me këtë trashëgimi që na keni lënë. Unë nuk ju fajsoj juve si opozitë për rritje çmimit të energjisë, natyrisht që jo. Për atë nuk kemi faj as ju as ne. Rritja çmimit të energjisë elektrike nuk ka fajtor të brendshëm. Nuk ka fajtor të brendshëm rritja e importit, e çmimit të importit, sepse është çështje e bursës ndërkombëtare. Ajo çfarë unë ju kam akuzuar është mungesa e kapaciteteve gjeneruese që do të na mbulonin konsumin sot. Ky është problemi. Privatizimi i shpërndarjes dhe furnizimit, heqja e blok tarifave edhe mungesa e kapaciteteve. Për çmim të lartë të energjisë elektrike me cilën ne po importojmë. Unë nuk kam akuzuar askë brenda nesh, por edhe ata faktorë të jashtëm janë aqë të mëdheje, aqë të shumë sa që s'mund t'ja vësh një emër të përveçëm asë njërit për tyre. Edhe krejt në fund, unë nuk po them që njeriu nuk e paramendon të ardhmen më të mirë dhe kjo nuk është fuqime e së për para. Por jo të regjistri i fantazis me një botë magjike. Që kjo është problemi? Duhet të jesh magjistar, duhet të jesh magjistar, asë gjë më pak se magjistar, që të besosh se ka një zgjidhje pa subvencion, pa shtrejtim edhe pa shkyqje. Unë magjistar nuk jam. Jam veç kryeministër. Për fatin të keqë t'juaj. Tash fjallën e ka deputeti Jahja Kokaj. Faleminderit, zoti kryetar, zoti kryeministër, kabinet qeveritar, zonja zotëri kolegë deputet, të nderuar qytetarë. Unë dua t'i them disa fjalë vetëm për në aspektin e teknologjisë dhe teknikës, kur për cilën jam i besoj kompetent, e jo për çështje të tjera, por konsideroj që edhe çështja e energjisë është pikërisht e lidhur me teknologji dhe teknikë, më tepër se sa për të tjerat. Dhe me këte më kujtohet një plak më moti dikur ishte në mosh me të shtyrë se sa unë momentalisht dhe më tha shiko unë duke i folur me arogance, me kështu me prepotencë, ndoshta me prepotencë, jo, po me kështu me entuziazm, tha në mbaj men, tha biro, tha kur të hudhësh në kalë, tha mërtur vetëm të bëra në shalë, tha jo për tej, tha se the qafën. Mu po më duket me shumë respekt të dashamirësi, kam dëshirë të orientohem me kolegëve të opozitarë, për nga se kam përshtypjen që marrin disa shembuj, marrin disa si që është çështja e gazit, e eficiencës, të cilat nuk janë të ndërlidhura të pak të një jo direkte me situatën aktuale. Situatën aktuale që fletë për një varfri, për një rrezik shmëri të rritjes, të çmimit, për një varfëri, për një situatë e pandemisë, krizës globale e tjera. Por po them kur sa i përket gazit, unë më thënë vërtetën një jam për ardhin e gazit, por kurse si jo që ajo të qëndrohet në energji elektrike. Parasi se kuptojmë një fisit, çka është eficienca dhe konsideroj që është shumë gabim që ajo përdoret përdoret direkt për nxerje. Kurse sa i përket pikërisht gypave, po të ishin të vendosur, kishte me qenë fatkesie madhe këte vjetë,
pra si se pikisht këto ditë ka ndodhë një stuhi djelore, e cila ndodhë shpesh herë, por jo shumë shpesh, dhe e cila me siguri kishte për ti koroduar, damtuar, po thuj se tërsisht. Kishte përshkaktuar dëmt shumë të madhë për cilin nuk du të flasë, është problem shkencor, por shpresoj që atëherë kur të vendosim, nuk do të ketë këso stuhish djelore, të cilat të bëjnë këso dëmtime, por edhe atëherë do të vendosim me një teknologi tjetër, cila pashtu do të ketë një kostet veçantë. Kurse, saj për ketë qeshtës tjetër, si që thash eficienca dhe problemet tjera për cilat ndizoj njerës të flasin, kotë se shoshtë nga terminologia që i përdojnë nuk janë, s'kanë kur farë kompetence. Kjo qështja eficiencës e qështja energjisë është qështje komplekse termodinamike. Unë kam pashkrua një libër për një 400 faqesh, nuk pëmburë me ate përsi se zdo profesor duhet të shkru një libër, pra ndelë unë kam pashkrua atëherë, por po duhet të them me kompetencë, po flasë që me të vërtet janë disa konstatimet e cilat nuk janë në frimën e shkencës apo të realitetit objektiv. Dhe e dyta që desha të përmendi është një çështje tjetër, cila ma kujton një mjek, e kishte një pacient për pare, cili kishte kancer në mushkrive. Dhe me që e kishte pirë duhën një 20-30 vjetë, i tha, ti ke kancer, i tha, doktor, përmend mi gjitha, po mos ma përmend çështjen e duhanit. Po shikoni, kolegë të ndëruar, çështja e energjetikës ekzistuese, energjisë ekzistuese, është pikërisht mungesë të asaj që ne, si alfë shkencë, ju kam thënë, kemi propozuar më një herë pas luftës. Kemi thënë që duhet të ndërtojmë një urgjente kapacitete, jo 1.000, por 2.000 dhe 3.000 megawatt. Dhe si ta tilë, jemi në gjenje të shesim energji dhe të bëhem shteti, si kurse edhe Kuwait i ndër shtetet me të pasura në Evropë, me qenë se jemi shteti i tretë për kapacitetet edhe pasurit në toksore të ngjillore. Mirë po ajo s'është realizuar, tash i shikoni, kemi një, prandaj, mos ta përmendim, se ajo është situatë e trashiguar, ka që ndashtë realizohet, po si do të qoftë jemi ku jemi, por mos ti përmendim këto farë havarit e tjera për cilat ne nuk kemi kompetencë. Ja për shembull e përmendin jo filtrat, havarit, prapë terminologjitë të cilat i shoh që nuk kanë kompetencë njerëzit ku i përmendin, apo vetëm bëjnë një kamuflim kështu parlamentar apo politik, mos ta quaj kështu partijak, por që nuk ka ndonjë kompetencë konkrete për arsye se rryma elektrike nuk fitohet pse ti vendos dy tela në thëngjill aty. Prej aty duhet me eskavator të mirë të ngjillin me kështu me mjete bartëse, pra me traka dhe të quhet në një kazan të nxehtë dhe pastaj të gjenerohet një shtypje e avullit. Dhe pikërisht kjo shtypje e avullit ishte e pakontrolluar në mënyrë të mençur. Kjo është arsyeja pse plasja e falupata atje dhe si tati këtën probleme teknologjike të cilat si keni parë kur. Prandaj kur flitni, fëni për probleme tjera të cilat ma me kompetencë dhe me një kontribut ma të veçantë. Kurse kësaj për ketë bartjes, kam dëshirë të ju them që po ashtu e shoh një gabim të madhë për asy se bartja e kujtë, energjia ka ko konstante, por përbëhet prej intensitetit edhe tensionit, me qenë se bartja humbje janë të mëdha, me intensitet madhë të tensioni rritët shumë, intensiteti bje, dhe kur vjen atëherë, prapë për kërkohen transformator që tensionit të zbret e kështu me radhë, gjitha këto janë të përcjellën me të ashtu quajtë artificiencë. Po ku është zgjidhja? Si pas mendimit tim, zgjidhja është ajo që ka ekzistu para një gjithë shekulli, kur ka qenë bërthama shkencorë në Obelic atje, kur ka qenë profesor doktor Aledin Abazi, kur ka qenë inxhinier, themi Njazit Afila e tjera tjera, shumë njerëz tjerë të cilët janë akoma gjallë që kishin me dhanë kontribut veçantë. Dhe tani një 2 minuta deshta të flas për atë pjesën që nuk jam kompetent, faktin që ne kemi diferencë të asaj që kemi nevojë të shpenzojmë dhe asaj që kemi në dispozicion. Dhe diferenca është dikund rreth 300-400 ose 500 kështu megawatt. Dhe aty patjetër duhet bëjmë një zgjidhje, lutem. Ata që thonë absolutisht nuk dëshiroj ata, do të thotë dëshirojnë ta vendosin në një pat pozicion, domethënë qeverinë aktuale. Do të gjendet një zgjidhje që është fatlume,
që nuk është të dëmshme për xhepin së domës të varfërve, po të gjejmë një zgjidhje e cila kishte me qenë si vllau-vllatë dhe të i kalojmë këtë situatë krize. Dhe natyrisht kjo zgjidhje kishte me qenë atill që mos më ba, unë nuk e di se nuk jam marrë kur me ekonomi, pra me shit blerje, me do më thonë me këso dalaverësht, ja dalaverë, po do më thonë me shit blerje, po mëndoj, me shit blerje, por kërkoj falje, jo dalaverë, po me shit blerje, po korrigjoj vetë vetin. Nuk jam marrë me shit blerje, pra ndej, po... Prof, kujdes me terma se ministrën e zhvillimit ekonomik e kena këtu dhe ekonomia dhe dalaverë nuk o sinonim. E thash kërkova falje, por më lejoni më sti hupi minutat dhe thëmë se më një ujtët një minuti fundit për diçka shumë të rëndësishëm. Kam dëshirë të them që nuk jam kompetent për ekonomi, por kam dëshirë të gjem një zgjidhje optimale. Dhe ne në kuptimin e zgjidhjeve ne kemi për shembull një gabim që manifestohet digitale dhe analoge dhe manifestohet një farë gabimi dhe ne atë bëjmë një farë difuzioni. Prandaj një analoge shkencërisht të bëjmë këtë distribucion në një farë difuzioni, ta shpërndajmë në mënyrë të përshtatshme që në atë mënyrë që mos ta ndinë qytetarët. Dhe në fund të kërkoj që minutën e fundit apo një minutë e gjysë, minutën e fundit ta shfrytëzoj për diçka që kam dëshirë që t'ju lus. Kur flasim për eficiencë, energji, këto dit ka vdek profesor doktor Rifat Gjota, për cilën unë kam dëshirë këtu para jush në parlamentet qytetarëve të marrë një minutë zi, dhe ata që dëshojnë të bëjnë të njëjtën, kam dëshirë që të ngritën kam dhe me një minutë zi për profesor doktor Rifat Gjotën. Pajtohem. Është e vërtet që kontributi profesor Gjotës në shkencë ka qenë me të vërtet i arzakonshëm. Tash fjallën e kamër Gim Lushtaku, fillimisht ministre, ti mori me rëndë deputetet, pas ta ju vjen rada. I ndëruar kryetar i kuvendit, të ndëruar koleg deputet, kabinet qeveritarë, të dashur qytetarë të Republikës Kosovës. Propozimi i ZRE-s për ngjitjen e çmimeve të energjisë është kryesisht i parësueshëm, por ajo është që është më shqetësuese është edhe aprovimi i qeverisë së Republikës Kosovës. Të subvencionosh me shumë marramendse importin e energjisë pa kurfar transparencë, madje edhe duke shkelë rregullat ligjore të ndarjes së mjeteve për subvencionim, në anën tjetër të ngritën çmimet e rrymës për konsumator, kjo vërtet është për keqardhje. Subvencionimi i importit po ndodh me mjetet e buxhetit, me mjetet të cilat ndajnë nga të ardhat e tyre të gjithë qytetarët e Kosovës. Pagesa e 14.8 milion euro për rrymën e veri për serbet po nga taksat e qytetarëve, në anën tjetër të rritet tarifa e rrymës për 100% për qytetarët e tjerë të Kosovës që janë pagues të rregullt të rrymës. Po pa u rrit pagat e shërbimeve publik dhe pa u rrit pagat minimale siç kanë premtuar kjo qeveri në 250 euro. Është diskriminim, është dënim i katërfisht i qytetarëve të cilët nuk munden me përballu. Të nderuar deputet, ne në këtë salë të kuvendit kemi dëgju deklarimit e lloj-llojshme populiste të kryeministit që vërtet janë për keqardhje. Nuk dua të flasë për ligjëratën për bolerat e filterat, por kryeministri flet për paratë të buxhetit të Kosovës, kjo vërtet është qesuse dhe nuk mund të hishtet. Ai na ka thënë këtu në seancë të fundit, dje i kemi paguar 2 milion e gjysë euro, me të regoni të ndëruar deputet si ti paguaj e ku ti marë 2 milion e gjysë me kjo është qeshtja. Kështu me kaq hipokrizi ju drejtohet deputetve kryeministri. Kështu talet me qytetarët,
dhe kështu talet me qytetarët dhe kështu ja të pranë në vazhdimësi. Andaj edhe ne duhet të tregojmë se ky kryeminist i Kurtit, i cili që nga viti 2010 kur partia e tij është bërë pjesë e Kuvendit të Kosovës, nuk ka lënë gjë pa bë në e pa pengu e mos më pranu shteti i Kosovës, mos më pranu flamuri i Kosovës, mos më pranu projektet e energjisë së ripërtreshme, mos më pranu projektet për shtimin e kapaciteteve të energjisë, siç ka qenë Kosova e Re, nuk ka përkrah as edhe një projekt të vetme në interes për shtetin e Kosovës, përkundërzi ka qenë pengesë i çdo iniciative në interes të zhvillimit dhe të forcimit të vendit. Tani kryeministër na trego ku i morë 2 milion e gjysmë me pagu rrymën për një ditë, me trego kryeministër ku e ke blej rrymën për 2.5 milion euro për një ditë. A ka ndonjë vend që ka blej rrymën atë ditë të plot apo me këtë çmim të lartë? Sigurisht që jo, sepse të gjitha vendet i kanë paraprirë planifikimit dhe sigurimit të rrymës me çmim të arsyeshëm, sepse bota ka alarmuar se këtë vit do të ketë krizë energjetike. Kemi kërku edhe ne këtu në këtë vend nga ju si kryeministër dhe nga qeveria që ju udhëheshni të përgatiteni për krizën energjetike që pritej të ndodhë. Asnjë veprim në këtë drejtim nuk keni bërë dhe keni blerë rrymën 2.5 milion euro për vetëm një ditë. Edhe Agjencioni i Eficiencës së Energjisë ka kërkuar nga ju që dhe personat e tjerë kompetent nga qeveria që të merrni masa me kohë, të përgatitet për krizën energjetike e ju në vend që të analizoni me kujdes kërkesën e tyre, e keni shantazhu, e kërcënu dhe ju kjo ka kushtu me humbjen e vendeve të punës. E mos të ketë e mos të ketë prit ndo një njoftim nga Komiteti për Energji nga Vetëvendosja, që ju ka mbush me energji negative në gjithë juve të vëves për vite të tëra, se gjithë shka është bërë për mu përmisu gjendjen me energji po bëhet vetëm për me vjedh, se gjithë iniciativë që bëhet po bëhet vetëm për hajni, për edhe është mbra pasaj është mafia. Pse ky komitet nuk jo ka njoftu për krizat që do të vije dhe nuk jo përgatit dhe nuk i keni planifiku me përgatit këtë marveshë për vërnizim me gjitha, sikur të gjitha vendet e tjera që kanë këtë vështërsi. Apo ky komitet është sistemu me pozita të marra nga institucionet sikur KEC, ZRI, apo qeveri dhe karanin grupen e mafis energetike. Kryeministër Kurti, i ke premtuar qytetarëve se do të shlirosh sistemin siç e quajte nga mafia energjetike, shliroje. E gjithë situata në teren dhe gjitha shifrat marra mend se të pagesës energjisë janë dëshmia me mirë se si ti, si kryeministër Kurti, nuk po e shliron vendin nga mafia energjetike, por po e ngulfat vendin nga mafia energjetike të vetëvendosjes. Të gjitha paranojat për hajni e mafi me të cilat i ke mashtruar qytetarët tash po bëhen realitet nga ju vetëvendosja. Tregoni kryeministër ku i ke marrë paratë, cilin program në budget e kje dëmtu, si pas cilave regla i kënda, me ke e kini lidhë marveshën për import, ku po importën rrime me shmim kashtelartë. Zëtë kryeminister, i ke dhen bi 75 milion euro të taksat të qytetarëve për rrime, qka po ndodhë me ato mjete, kush po manipulon me to, kush po i vjedh mjete të qytetarëve, pse u desh ka të paguaj subvencionimin e rrymes me taksat të tyre dhe të paguaj edhe rrymen me çmim të dyfishuar e të trefishuar. Pse po i plaskit qytetarët e Kosovës? Keni thënë se sa po të vini në pushtet, keni mi ullë humbjet teknike e komerciale, nuk do të ngarkohet konsumatori nga faturat e të mospagimit e vjedhës së energjisë, nuk do të ketë mungesë të energjisë me ditët e ftoftat e dimrit, e sidomos në fshatrat në gjendet të thella, ku familjet kanë vështirësi të përballen me kushtet e rënda ekonomike. Pse keni mashtruar qytetarët që jetojnë në kushtet e vështira? Pse asnjë përgjigje rreth kësaj problemit nuk ka dhënë qeveria tash e një vit? As për mungesën e energjisë elektrike, as për faturat e fryra, as për mashtrimin, diskriminimin që bëhet qytetarëve të tjerë duke i paguar shpenzimet e energjisë së qytetarëve serbë. Kryeminister, je bo kumik, duke hedh fajat nga qeveritë e kaluara, qeverisja kërkon profesionalizëm, dije, maturi, guxim,
për të gjithë zgjidhje problemeve nga njëherë dhe që duken të pasgjithshme. Reflekto e mblidhje rrëdhë vetës profesionist dhe të cilët shteti, por edhe institucionet ndërkumtar kanë investu në ngritin e kapacitetet e tyre në fushën energjis. Merë vendimit të rëndësishme të guzimshme me dije e transparencë për të zgjidhë problemet e energjis, të pakten ne nuk do t'i pengojmë si që keni penguar jo. Të dashur qytetarë, slogani tashme i foshatës e vetëvendosjes po përshtatet në rrethonat të qeverisës se deri tashme nga qytetarët e mëdhefosur. Një prej tyre kanë bërë dhënie, krejt e drejtë të rritjes së çmimeve. Albini dhe kompania e tij tash tutje nuk e kanë hallin e qytetarëve, por të bizneseve që kanë qëllim vetëm interesin e tyre. Kanë humbur çdo ndjeshmëri për qytetarët që derisa kanë ardhur në pushtet. Por më e rëndësishme për votat e 50.28% që të qytetarëve me të drejtë vote i kanë marrë. Durim për juve që nuk e keni votuar, ndërsa ju që e keni votuar për gëzime për shtrëntimin e rrymës, produkte vështimore, derivatëve, materialeve ndërtimore e shumë produkte të tjera që e rëndojnë jetën e qytetarëve. Normalisht, me krejt këto rritje të çmimeve, natyrë shumë shtuat kërkesa për rritjen e pagës në sektorin privat, ashtu edhe në atë publik. Edhepse nuk duhet ju zhgënjej qytetar të ndëruar, por duhet të i themi të vërtet të njëri tjetrit sa do të hidhu që është. Sepse me këtë qeveri dhe me këtë qase rritjen e pagës do të shihni vetëm një imaginatën e juaj. Sepse kjo parti e kishte pasur hallin vetëm të karrikës e jo të poplit. Zoti na ruajt nga ignoranca, nga demagogjia, tallja dhe nga hipokrizia e kësaj qeverie. Ministra Rizvan Ullë ka fjallën. Lidhur me këtë që deklaroi zoti Lushtoku. Faleminderit kryetar, në fakt në lidhje me këto që deklaroi zoti Lushtaku nuk mendoj që meritojnë përgjigje, se nuk ishte diçka të sakt aty. Me që jemi tek të pasaktat, u tha më herët se fal nesh nuk ka pasur rritje të çmimit të energjisë deri tash. Në fakt ka pasur, por dallimi është që në kohën e juaj rritjet kanë qenë të panevojshme dhe të paarsyeshme. Në vitin 27 gusht 2010 është marrë një vendim arbitrar për me rritë tantiemën prej 27 euro për tonë në 3 euro, 1.010% për njëherë, me qëra është ZRE-ja e ka rritur tarifën për 8.9%. Me rastin e heqjes së blok tarifës, është rritur çmimi i energjisë për 80% të konsumatorve. Për ata më të varfërit, që janë konsumuar deri në 200 kW, është rritur deri në 20%. Është ullur 34% për ata më të pasurit që kanë shpenzuar 1.900 kWh që janë ngrohur në përshpi të mdha luksoze me energji elektrike. Tashti mund të thuni që këto dyja nuk janë në korelacion sot dhe kjo mund të jetë e vërtet deri diko, mirë po në atë ko ka pasur korelacion se vetëm dikush që ka përqen i pasur ka mundur të ngrohet në shtëpi të madhe me energji elektrike. Kjo është çka ka ndodhë. Fatura ime është rritur në atë kohë. Edhe 80% të qytetarëve është rritur, madje deri në 20%, për të ullur për 20% që kanë qenë të pasur e që kanë shpenzuar shumë më shumë se sa të tjerët. Nëse isheni komentet në atë kohë, nga Kosti, Keku, edhe Kosidi, rjeti i organizatave shoqërisë civile, e kanë parashikuar me saktësi se çfarë do të ndodhë. Kanë thënë, do të rritet konsumi, do të rritet konsumi për ngrohje, do të rritet kosto e furnizime dhe do të rritet çmimi për të gjithë. Ajo çfarë s'kanë, i prek më shumë të varfërit, çka vjeni duke e bërë me heshtë... Edhe një minutë për ministrën. Është që të varfrit do t'i subvencionojnë të pasurit. Dhe kjo është saksisht çfarë ka ndodhur dhe kjo është një prej arsyeve pse jemi këtu sot. Kjo ka ndodhur për shkak të ndikimit politik, për shkak të mos lejimit të pavarësisë së ZRE-s. Ka qenë ndikim politik direkt dhe dikush duhet të mbajë përgjegjësi për këtë, madje ndoshta edhe përgjegjësi penale.
Thot kjo është Kosova po e njëjta sikur kur keni premtuar lirimin. Kosova nuk është e njëjta. Ndërkohë kemi pasur rritje maramendse të konsumit të energjisë si rezultat i rritjes si heqjes së bllok tarifës me ndikim politik. Vetëm si vjet kemi pasur 16% rritje në krahasim në pik, në krahasim me vitet me rekordet e kaluara. Ndërkohë, përveç që në Kosovë ka ndryshuar gjendja, e kemi një krizë botërore. Të thuash pse nuk po bëni diçka për ta ulur çmimin e energjisë në një kohë kur në bursën e energjisë elektrike çmimet janë ngritur deri në 7 fish. Sa kanë qenë? Mirë, fjallën tash e ka deputeti LDK-s Anton Çuni. Ja kaloni fjallën, ju lutem fulltore, zotit Quni. Ju lutem përshënë time, se po hecë atje. Shumë faleminderit kryetar për fjallën, i nderuar kryeministër, të nderuar ministra, ju deputet. Gjithnjë kam mendu që si ushtarak mundi me dalë me folë para jush me kompetencë për çështjet e sigurisë. Nuk e kam besu asiherë që do të kem nevoj me dalë me folë edhe për çështjet e energjetikës, në veçanti kur kryeministri vjen me profesion nga kjo fush, ta shdu më ndërlidhë me një bisedë që kisha me një qytetar votues i vetëvendosjes në një bashkë bisedim, duke e bindur njëri tjetrin se kush duhet të votohet nga kandidatër për kryeministër. Ai natyrisht që me këngulje u mundua të më bind që njeri i duhur për Kosovën është zoti Albin Kurti. E pyta, thjesht kërkova me marë si tu. Kam i luftu krimin, korupcionin, liberalizimi vizave, integrimet euroatlantike, etjera, etjera, dhe në fundë e potencoj, tha, thuaj se rrymën do ta kemi falas. Po, thashë nga kjo, tha po e ka premtu, tha se do të ketë lirim, tha na tash gati kemi falas, tha plus kur ta bën lirimin, tha kryeministri, tha falas njëtë së kur arin që konsumojmë, ashtu edhe çështja e rrymës. Thashë po mirë, thashë me të vërtet në atë kohë nuk e dija nga cili profesion vjen kryeministri. Edhe nga ajo kuptova se është inxhinier i elektros e tjera tjera, edhe ju të regu drejt, me qenë shumë i sinqert me ju, fillova dhune me besu spaku për këtë çështjen e fundit. Po, ja që tash edhe në situatë, dhune ti tham disa fjalë, si një laik i kësaj fushë, si një qytetar me fantazira e tjera, po me aqë arsimim dhe edukim që ka marrë nga shkolla fillore dhe në përfundimin e fakultetit, duke i kujtu gjitha ato arsimtar e profesora që me kanë dhanë arsimim në fushën e fizikës, elektroteknikës, elektros e tjera, shtu që thua se prej para 2600 viteve me parë nga Talesi, i cili u mundu me spjegu qka është elektriciteti e tjera tjera, teri tek Cerni nën Alpet e Francës dhe Zvicrës, ku pëmundohen me kapi në utrinin, me spjegu materjen, antimaterjen, e tjera do thot një gamë e gjërë, e fushës e fizikës, elektroteknikës, elektronikës, mu kujtuar ato eksperimentet e para me qilibar për me kriju elektricitet, qarku me i thjeshtë elektrik, dioda, trioda, pentoda, katoda, tiristore, transistore, qarqës e integrume, ura votësonit, e tjera, tjera, edhe gjithë një kam mendu që unë për këtë qështje nuk guxoj me folë para një njeriut i thirrur për këtë qështje. Do të thotë po flasim se si duhet burimet që ne ka dhuru Zoti, burimet naturale, në përmjet disa ligjeve fizike,
mi transformu që disa turbina mi shti në levizje duke përdor erat, thengjilin, ujin, etjera, etjera. Edhe, përderisa unë e pres me të vërtet një zgjidhje epokale, unë e ndjem shumë i dëshvruar edhe si laik, edhe si amater, edhe si qytetar, sepse nuk po shoh zgjidhje. Kurse bota qytetërore me këtë çështje, prodhimit elektricitetit, mirët që thuaj se 140 vite. Tani du me bërë një përshkrim shumë shpejt telegrafik prej kohës kër është ndezë poqi i parë me ato patentime që i ka bërë Edisoni. Do thot viti 1879, Edisoni me një panair arrin me ndezë poqi. Zavëndsojnë ato fenjerat, lampat, qerin, etjera, etjera. 1810, unë drehtua centrali i parë elektrik për rrymën një kashe. Viti 1881 pason centrali Edisonit në New York, në përmjet të cilit ka ndryqu 3000 poqe elektrike. Në 1895, në Niagara, Sheba, fillon të punoj hidrocentrali i parë elektrik dhe përqimi në distancat e gjata i krijuar si pas patentës së Teslës. Dhe në 1921 undez poqi i parë në Kosovë, në gjamin e boshnjakve në Ferizaj. 1922 pas dritës e parë dhe prodhimit e parë të energjisë elektrike, po në Ferizaj undërtua edhe trafostacioni i parë i njohur si centrala. Në vitin 1932 nisi punën hidrocentrali i parë në Prizren, i cili ishte i mjaftueshëm për ndriçimin publik të këtij qyteti. Kurse menjëherë pas përfundimit të luftës së dytë botërore u themelua kompania distributive Elektro Kosova. Në vitin 1957 ndërtimi i rrjetit të Mirfill filloi me lëshimin në punë të hidrocentralit të Kozhnjerit në Deçan. Po në të njëjtën kohë lëshuan në punë edhe bloku i parë i termocentralit Kosova A. Në vitin 1983 përmbyllet zyrtarisht elektrifikimi i Kosovës, ku u elektrifikuan edhe fshatrat në gryken e Rugovës. Duhet të thamë se po flasim për një fushë e cila nuk është risi dhe nuk është e panjohur për ne. Ne asgjë të re nuk po zbulojmë, por as nuk po kërkohet. Tani më për ne janë të njohura të gjitha zbulimet, patentimet, zgjidhje teknike, kemi provoj, kemi kuadra profesionale, i kemi burimet energjetike, kemi legjislacion, i kemi organizatat relevante, teknologjin, infrastrukturën fizike, mundësinë e marrëveshje me distributorët fqin e tjerë e tjerë. Të gjitha e kemi, por rrymë nuk kemi, kurse atë që e kemi me një çmend, me një çmim astronomik. Dhe në tërë këtë paradoks, kur qytetari pres zgjidhjet e pranueshme, kur pret që qeveria të bashkërendoj punën me organizatat e specializuara, ngrit trupat e specializuar, të parashë, analizon dhe ndërmer veprime, harton dhe implementon projekte të qëndrueshme, inkurajon kompanitë energjetike që të garojnë me projekte profitabile për ta dhe për ne, qytetari merr instruksionen nga autoritetet e qeverisë se si të shkyçim konsolat, gjostikat nga rjeti. E për aparaturat e domosdoshme, esenciale, për të ngrohur e ushqyer dhe mbajtur higjienën, do të paguni çmim të lartë, më të lartë në region, baraz me shtetet e zhvilluara të perëndimit. Me të vërtetë zgjidhje epokale. Nuk po duam të potencojmë një shtet, se nuk po duam të tërheq paralele në mes ideologjisë edhe një shteti që praktikon atë ideologji, por në vitet e 80-ta autoritetet e një shtetit, kur populli ishte në mjerim, në varfëri,
autoritetet e atij shteti delin me instruksione në media, shpërndarin broshura e tjera tjera në varfri të madhe, derisa edhe po ndronin jetë për shkak turist, se si duhet me ushqy, me barnishta, me rënj, me insekte e me gjallesa të ndryshme. Kjo kultur që po kërkohet me u imponu tani tek ne, po ma kujton edhe kulturën e disa komuniteteve që sot janë bukur atraktiv në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, keni ndëgju për ta, për amishët, të cilët nuk i përdorin teknologjitë e reja. Kjo qasje është e mjerueshme. Të nderuar qeveritarë, ju jeni të zgjedhur për të zgjidhur probleme e jo për të krijuar probleme. Jeni të mandatuar për të shuar krizat e jo të ndizni krizat. Qytetarët ju besuan se keni zgjidhje për çdo problem. Urnoni, tregoni veten. Nëse jeni të pazot, hapni rrugë. Vajtimet se 20 vite është punuar këtë. Edhe një minutë jashtën e zotit Çuni, nështë ajmë jafton një minutë që për tapën. Faleminderit, po, shumë faleminderit. Vajtimet se 20 vite është punuar keq, nuk arsiton pazotësin tuaj. Jeni mandatuar për punë të vështira, as pak të leta, për këtë punë jeni aty, punoni pa ndërprerje, deri të bëni zgjidhje të pranueshme. Faleminderit. Mirë, ministri Murate ka kërkuar fjallën, si në formë të replikës ndaj kësaj. Faleminderit, nderuar kryetar. Tema e sotme është debati mbi çmimin e energjisë elektrike. Dhe po besoj që do duhej pra të fokusohemi këtu. Si kemi ardhur në këtë situatë, po besoj u sqaruar nga parafolësit. Janë dy faktorë. Faktori i parë është çmimi i energjisë elektrike, që është jashtë kontrollit tonë pra në bursat ndërkombëtare. Dhe për këtë, kjo është jashtë kontrollit qeverisë e as nuk po ju fajsojmë juve si qeveri të kaluara. Kjo është jashtë kontrollit çdo qeverie globale në botë. Faktori i dytë është mungesa e kapaciteteve gjeneruese në vend. E për këto patjetër se nuk mund t'i amnistojmë qeverisjet e kaluara. Po besoj që turneut historik që deputeti Çuni ia bëri pra që nga fillimi i sektorit ose i zhvillimit të energjisë elektrike në vend, do të duhet shtuar edhe historikun e fundit të vitit 2016, pra kur i është thënë jo projektit me Bilfingeri. Kështu që për ta kompletuar historinë do duhet shtuar edhe historinë pra më të fundit, historikun më të fundit. Unë do të përqendrohem në diçka edhe më të thjeshtë, në algebër. Pra për ta sqaruar se ku është problemi, ku është thelbi i problemit. Në vitet e kalume, total sektori energjisë, pra qytetarët e Republikës Kosovës kanë pagu parafërsisht 300 milion euro, pra po i përdori shifrat e rrëmbullaksume për me pas matë letë sqarimin, edhe për qytetarët si do mos, se po shoqë po manipulohet te për me këtë qështje. Edhe kryetarët lutën fjallin e kërkova, se koha të shoqë ndalët tash. Në vitet e kaluara ka qenë 300 milion euro, prej tyre, pra 250 milion euro ka kushtu sistemi vendor, edhe parafërsisht 50 milion euro janë importu, për me përmbush nevojen e konsumit vendor. Nga ato 250 milion euro, rreth 150 kanë qenë pra për kekun, për gjenerimin, kost, kec dhe kesko. Ja, zgjat një fjallën ministrit të një minut. Saj përket gjenerimit, pra edhe kostës e sistemit të brendshëm ka kushtu 250 milion euro. Dhe po të mbulohej komplet konsumi, pra ose po ta kishim situatën ku konsumi nuk e te kalon prodhimin, apo ku i gjithë konsumi aktual mbulohet me kapacitete prodhuse vendore, dështa do të mund ta kishim edhe rezultatin e çmimit pra më të ullët. Për rreth 15% do të ishte më ullët, po qëse i gjithë konsumi vendor do të mbulohej nga prodhimi vendor. Por ja që nuk i kemi dhe do të importojmë. Në të kaluamën është importu 50 milion euro në vetë parafërsisht. ZRE-ja tash i ka publiku dy dokumente, pra nuk është një, se debati këtu kryesisht po bëhet vetëm për njëri dokument konsultativ, që është për strukturën tarifore. Dokumenti tjetër është hyrat maksimale të lejuara.
Që në formë të replikës. Ministre e ka të drejtën e fjallës ti 10 minutëshet, cilë nuk e ka shrydzuar, dhe tash i ka shrydzuar vetëm replikat, kështu që ja shtëni 7 minuta e lutem të ora në formën e fjallës ti të plot. Tash, si që isha duke thënë, se me gjasë regjia në kuvendit ka problem. Kërë kërkoj fjallën, po unë ja atribuva si replik, nuk e ditat që pëdën me full. Pra çështja është që ZRE-ja ka dalë me dy dokumente. Njëri dokument pra i përcakton ose i parashet të hyrat maksimale të lejuara për sektorin e energjisë, që si thash, në vitet e kaluara kanë qenë 300 milion, kurse tani parafërsisht ZRE-ja ka thonë që për vitin e ardhshëm, për vitin që na pret, kostoja për ta mbuluar komplet prodhimin ose konsumin e energjisë elektrike sillet rreth 450 milion euro apo 447 milion euro e rrëmbullaksuar. Pra nga 300, ku prej tyre 50 kanë qenë import, importi total, ZRE-ja tash po na thot që ka me kushtu 250 milion euro prodhimi vendor me gjithë sistemin energetik, edhe 200 milion euro tjera ka me kushtu importi. Kjo është e para që po e shtrën ZRE-ja. Diskutimi që do duhet vinte, qoft nga deputetët, qoft nga opozita, qoft nga qeveria, është që sa janë të sakta këto parashikime dhe a ka hapësirë për diskutim se ndoshta këtë 200 milionshi mund të dhe të jetë më jollët. Ndoshta qëmimet mund të bijin, ndoshta mund të sigurohen pra gjenerime ose burime tjera në rajon. Dhe ndoshta situata mund të ndryshojnë ndërko. Por po flasim për afat shkurt, pra për vitin e ardhshëm. Këtë do duhet ishte diskutimi sa i përket dokumentit të parë. Pra sa ka hapsirë që këtë 200 milion që të zvëglohet? Dhe tjetër është, a mund të zvëglojmë duke kursy energjin elektrike? Sepse do të pas parasyshë që gjdo kilovat i hargjum, i shpenzum në nënkupton euro të cilat ne me një farforme në vend që me djekë që mërë, djekim euro. Djekim para o të bugjetit, o nga bugjetet familjare të qytetarve. Pra ndaj qeveria po bëthirje që të kjetë kursim të energjisë elektrike. Tema e dytë që diskutohet e që është derivat pra i dokumentit parë, i tyra maksimale të lejuara, është me strukturën tarifore. Se si këto 450 milion euro që ka thënë ZRE-ja që duhen për të mbulu konsumin total të energjisë, pra 250 milion euro për prodhimin vendor dhe 200 milion euro për import, si të përkthehen në tarifa dhe si të mbulohen. Atë mbulohen gjitha me tarifa, që ka qenë propozimi para e rritja që përmendët prej 21 cent. Apo duhet subvencionohet. Apo ku të caktohet pragu. Pra këto diskutime po mungojnë këtë kuvend. Për shkak se më lehtë është të bëhet pra politik populiste të thuhet që as nuk duhet subvencionohet, as nuk duhet rritë çmimi dhe importi duhet vazhdoj. Ani qka se çmimi në bursë pra është 4-5 fishu. I patëm këtu disa propozime, patë propozime të azëm nga deputeti Shala, por edhe nga deputeti Qunit tani, përsoj përket ndërtimit të kapaciteteve të reja. Mund këtë pasë ndo një deputet tjetër, por që kam haru të përmend. Ndërtimi kapaciteteve të reja e kemi në program, për ajo nuk bëhet tani. Ajo nuk është zgjidhje për tani. Tani jemi duke folë për një situatë emergjente dhe si ta zgjidhim këtë situatë në këtë vitë. Pra në këtë situatë emergjente, si gjejmë zgjidhje? Ndërtimi kapaciteteve të reja është zgjidhje për një afat gjatë, nuk na ndihmon fare tani. Patë edhe propozime tjera nga deputetja Bajrami prej grupit parlamentar të LDK-s që tha që me fjalë tjera duhet subvencionohet i tërë impakti. Tha 75 milion që është subvencion mirë, letë largohet të vëshë që është subvencionim indirekt, se prapë është kosto bugjetore, qoftë me të hyra si kosto oportune në munges, qoftë si shpenzim. Si dhe tha edhe pjesa tjetër e mbetur, pra, që pas, edhe pas subvencionimit 75, edhe pas heqjes së TVSH-s, tha të subvencionohet. Do më thonë subvencionimi plot. Kjo mund tjetë një ide, por pastaj duhet ta diskutojmë se soja vlenë që gjitha kjo të subvencionohet, kur dim që personat të caktum kemi pa dhe jemi detyru me ndërmarë masa si qeveri, e po ndërmarën edhe shumë qeveri tjera tani, për ndalimin e mihjes së kriptovalutave. Soja vlen tash me pare të taksa paguzme me subvencionu energjinë elektrike që dikush me fitu nga kjo punë.
Edhe kjo, edhe propozimi i tretë që ndëgjova, pra po i citoj propozime konkrete që spoku që ishin, mund të diskutojmë e në sakta ajo, por kishte propozime, propozimi tjetër ishte nga grupi parlamentar i AK-s, saktësisht deputeti Besnik Tahiri, që tha që çmimi për bizneset duhet rritur. Pra nuk, si pas ti, nuk ka logjik që çmimi për bizneset të mbetet i pandryshuar. Edhe kjo ishte njëri prej propozimeve konkrete. Sa ma shumë propozime që kemi, po besoj që i ndihmon debatit. Pra të diskutojmë këto suaza për këto dy dokumente, pra të hyrat maksimalet lejuara, që në parapat jenë 450 milion euro parafërsisht, për rëmbullaksoj, si dhe strukturën tarifore. Këto pastaj duhet t'ja dërgojmë, qoftë ju si kuvend, qoftë nisi qeveri, qoftë si ministrit linjës, si komente ZRS, bordit ZRS, dhe bashkarisht t'a gjemi zgjidhje. Si të dalim nga kjo situatë. Por nuk ka pra zgjidhje as me magji, as nuk ka zgjidhje e cila pra i abstrahon ose i heq të gjitha këto intervenime dhe ne përfundojmë duke konsumu në vazhdimësi energjinë elektrike, pra ose pa subvencionu, ose pa pas reflektim në tarifa. Ju faleminderit. Tash fjallën e ka deputetja, fillimisht Ganimet e Musliu. Faleminderit kryetar, të dashur shtetar, Albin Kurti i super premtimeve, sot është shëndrur në një kryeministër të super arsyetimeve. Si rezultat, ky kombinim, remore, remus u frigo, re, o, kryeministër, mosik prej përgjithsis, hajde u luktu, hajde, frikacak. Si rezultat, ky kombinim në aqet në pa vetëm një vërtejt, e kjo vërtejt është Albin Kurti i superfajsimeve. Një vit qeverisi Albin Kurti dhe trupa e ti tragikomike i quan dëm, me shkarkimet jashtë lidhshme, diferencime politike, shantaje e propagandë. Sot, kur po përbalemi me këtë krizë seriozet e energjisë, ky regjisor i kësaj tragikomedie na del me deklarata super ofenduese dhe lua në rolin e mësuesit se si duhet të sillen qytetarët karshi energjisë elektrike. Ky njeri po sillet thua se kriza e energjisë na paska ardhur brenda natës, për derisa në anën tjetër fajson 20 vjet qeverisje para ti. Merrni me mend sikur Hashim Thaçit propozonte rritjet e çmimit të energjisë. Kosova do të digje i flok nga Albin Kurti dhe kompania ti. Po si kur Hashim Thaçi të rrinte duke vajtuar e duke fajsuar Serbin, që e dogje e poqi Kosovën me temel dhe mos bënte asgjë. Ku do të ishim na sot? Por jo, ai kishte vizione i detë qarta për vendin. Për 6 muaj qeverisje, krijoi infrastrukturë ligjore, unifikoi spektrin e branshën politikë, forcoj aliancat me mes ndërkombëtar dhe shpalli pavarësinë e Kosovës, pavarësinë të cilën e atë kohë e kundërshtonte Albin Kurti, duke u shkaravitur sheshëve të Prishtinës, duke i përgjakur rrugët e Kosovës e duke drejtuar të rinjët drejt vdekjes. Me që po flasim sot për krizën energjetike, tha që pa bërë asnjë vit qeverisjet plot, Kosovën e liroj nga terri e zhurma gjeneratorve. Ai nuk ishte kohë për broshkulla. Sot, duke i dëgjuar broshkullat e Albin Kurtit, vetveti u shtohet pyetja, përse kjo qeveri tash e një vit nuk e pa të arsyeshme të merret me këtë problem? Pse nuk e ka hartuar një plan të mirëfillt për këtë sektor kaq vital për jetën e qytetarëve të Kosovës dhe për ekonominë e vendit? Apo Albin Kurti pas ka menduar se qeverit e kaluara i kryin të gjitha punët, i zgjidhin të gjitha problemet, dhe kur vjen ky kryeminister, puna e tij e vetme do tjetë të mbaj monologje dhe të shes mend se pas ka lexuar shumë libra. Albin, qeverisje nuk do të thot filozofash në rrjetet sociale, qeverisje do të thot përgjithsi dhe menaxhim, qeverisje do të thot edhe guxim dhe përballje me sfida çfarë do të qofshin ato. E ty të mungojnë këto veti, e me theks veçant është dëshmuar historikisht që ty Albin të mungojnë guximi. Të dashur qytetar, jo shumë moti kë super premtusi, për mos thënë super mashtrusi,
Trumbetonte se çmimi rrymës Kosovë na qenë ka i shtrejt. Tani deklaron se kemi diferencë mes prodhimit dhe kërkesës. Ndërsa të njëjtën kohë refuzon dy projekte që do të ndikonin në rritjen e prodhimit vendor të energjisë. Kjo trupe pa aftë e ka manovruar Kosovën në një situatë përballë importit të detyrueshëm të energjisë elektrike nga vendet e rajonit. Ky farë supergjeniu është dashur ta di se çmimet për energji janë duke shkuar drejt rritjes dhe në rastet e tilla një qeveri normale do të duhej të ishte proaktive. Por jo, zeli i kësaj qeverie ishte i fokusuar në kundërshtim të çdo iniciative për shtimin e kapaciteteve të reja prodhuese, duke imponuar kështu nevojën emergjente për import që na kushton shumë amaramense e që po i vuan xhepi qytetarëve. Lobimet për të kundërshtuar këto projekte dhe dërgimi i vendit në krizë energjike derse nuk pas kanë qenë të rastishme, vetëm se çdo qytetar i këtij vendi sot duhet t'ia bëjë vetes vetëm një pyetje: a e bëri Albini këtë me qëllim apo nga mosdia? Sido që të jetë, në të dy rastet ai duhet të mbajë përgjegjësi. Kosova është një situatë alarmante, e mbërthyrë nga një kabinet i pa aftë qeveritar dhe ndëshkimi më i rëndë po bie mbi qytetarët. Ka jam në këtë kuvend, po propozohen masa emergjente, por jo dhe një plan konkret që nuk e rëndon qytetarin për të dalur nga kjo situatë. Në një situatë të tillë nuk mund të evitohet një pyetje, dhe pyetja ime për Albin Kurtin është: kryeministër, a do të vazhdosh me akuza për qeveritë e kaluara që nuk ti pas kanë zgjidhur të gjitha problemet, apo do bësh zgjidhje konkrete për të dalur nga kjo situatë? Ju po e ushqeni popullin me lugë të thatë, kryeministër. Në njërën anë bën sikur financon rrymën e gastronomëve, e në anën tjetër ju vë orë policore duke i detyruar të mbyllin lokalet në orën 21. Duke ditur se gastronomia fitimin e kanë nga ora 21 tutje, Albin Kurti me njërën dorë ua jep 1000 euro e me dorën tjetër ua nxjerr 5000 euro nga xhepi gastronomëve. Populli duhet ta di e të alarmohet se ka filluar të rikthehet një epokë e frikshme në Kosovë, epoka e komunizmit, dhe nëse një strategji është duke i funksionuar perfekt Albin Kurtit, është strategjia komuniste, fillimisht varfroje popullin, pastaj sundoje atë. Albin, ti njëherë vërtet e mashtrove popullin, tash po e varfron, te ka mbetur vetëm edhe sundimi, por mos u harro se ky popull nuk pranon sundim e nënshtrim nga askush. Këtë e ka dëshmuar ndër vite. Po, një replikë ja kemi bërgj zënjës Bajrami, nuk e dita që u paraqet në sekundat e fundit kur i dhash fjalën Ganimetës. Replikën me replikën e ka me sigurin ndaj ministrit Murati, cili... Po, në fakt ministri ju referu propozimit tim. Minister, unë e kisha një propozim për rritje linare të faturave dhe pas subvencionimit 75 milion largimit të TVSH-s në 446 milion të hyrat e lejuara, mbet që të mbulohej një 21 milion, për afërsisht se po i rrumbullaksoj, dhe ajo do të ishte një rritje prej 6.7% rritje lineare faturave, ose mendova që me qenë të rritur të hyrat për buxhetin e Republikës së Kosovës në vitin e kaluar janë rritur edhe keni mbyllë vitin me një bilanc jashtëzakonisht të lartë, siç e keni promovuar edhe vetë, mund t'i gjeni ato dhe ta subvenciononi në tërsi. Ju thatë se nuk ka logjikë që të subvencionojmë me taksat e qytetarëve të Republikës së Kosovës për dikë të fitoj dhe përmendet kriptovalutat. Po ju përkujtoj, kryeministër, që propozimi juaj për tarifat, do më thonë, me 75 milion që janë reflektu në dokumentin e tarifave të propozume nga ZRE-ja, në dokumentin konsultativ, pikërisht këtë e ben. Jo propozimi em, sepse ZRE-ja ka thonë që me ju ngrit faturat biznesve për 9%, ndërkohë që ju, kur e keni dhënë 75 milionshin, keni thonë që bizneseve ju mbani faturën të pandryshuar, ndërkohë që ajo mandej ka qu të rritja 107% e faturës lartë dhe 107% e faturës së ulët, e tarifës së ulët, më falni, për 29% të ekonomive familjare. Dhe më thonë, prap ju po e përdorni 75 milion të taksave të qytetarëve të Republikës së Kosovës për të subvencionuar dhe ata të cilët pofitojnë. Edhe njëherë, duke përfshi bankat,
duke përfshi qendra, tregtare dhe shumë të tjerë që ju i keni gjiku dhe keni shpallë listan të kalumen. Vazhdojmë me fjalimet, fjalën e ka deputeti Gramoz Agusholli. I falënderoj kryetarit të kuvendit, të nderuar kabinet qytetar, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetar. Ditëve të fundit, diskutimi për energjinë ka qenë në qendër të krejt debatit publik e politik në vend. E kjo pa dyshim për shkak të mungesës, rrjedhimisht rritjes së çmimit të importit të saj. Gjë e cila e ka rënduar buxhetin e shtetit, por shumë shpejt po pritet që ta rëndojë edhe xhepin e qytetarit të Kosovës me faturimin e ri. Por për shkak të këtyre zhvillimeve në bursën botërore, zyra e rregullatorit të energjisë në arsyetimin e tyre se nuk mund ta përballojë koston e energjisë në tregun ndërkombëtar, ka propozuar rritjen e çmimit të saj për konsumatorët. Në këto zhvillime, edhe pse pa fajin e qeverisë, është krijuar paqartësi në mesin e qytetarëve, të cilët për shkak se po ballafaqohen me një rritje të përgjithshme të çmimeve, madje edhe të produkteve bazë, kanë shprehur pakënaqësinë e tyre të shumëfishtë. Shporta familjare sot kushton më tepër se në periudhën paraprake të vitit të kaluar. Ta zëm sa për ilustrim, sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, në muajin tetor kishte një ngritje prej 5.7% të çmimeve të konsumit. Madje rritja më e madhe u shënua në produkte esenciale si buka, drithrat, mishi, qumshti e tjerë. Dua të them se në mes të qytetarëve dhe sfidës së këtij ekzekutivi me energjinë elektrike, sigurimin e saj dhe koston e lartë të importit, ku vetëm gjatë së shtunës në bursat ndërkombëtare 1 megavat ka kushtuar 200 euro, duket një distancë në komunikim. Në anën tjetër ka një tendencë që një gjë e cila nuk varet nga qeveria të paraqesë si faj e neglizhim të saj, e që po e dëmton imazhin e kabinetit qeveritar në sy të qytetarëve. Ndonë se bëhet fjallë për një orvatje dhe angazhim maksimal të kësaj të fundit. Vëtëm me këthimin e blokut BD të termocentralit Kosova B në funksion, gjatë së djeles janë paguar për çdo orë 50.000 euro import më pak. Shumë prej qytetarëve të përballur me lajme që vërshojnë bita, bashkë me pakënaqësinë po e shprehin edhe konfuzitetin se si dhe sa do të faturohet shpenzimi energjisë elektrike nëse vetëm miratohet ky vendim. Ose thënë me sakt nuk e din se kush do ta paguajë më shumë e kush më pak. Ata nuk e din se në propozimin e bërë do të kategorizohen tarifat dhe që është menduar të jenë 5 kategori. Nuk e kanë të qartë se me subvencionimin prej 75 milion eurosh që shpenzuasit, konkretisht konsumatorët që hargjojnë deri në 600 kW, do të paguan si deri me tani po atë tarif. Pikrisht kjo për shkak të mbështetjes nga qeveria. Aktualisht bëhet fjalë për një gjendje të jashtëzakonshme, si me çmimet në bursën ndërkombëtare që janë tërfishuar, po ashtu edhe me stinën e dimrit, ku shpenzimi energjisë elektrike arrin pikun e në mungesë të kapaciteteve importi mbetet e vetmi alternativë. Krejt këto mund të duken detaje ndoshta krejt teknike, por ky informacion duhet të njihet nga secili shpenzues e pagues i energjisë elektrike. Andaj në këtë mjegullnoj, duhet që të gjitha kanalet e komunikimit të shfrytëzohen që ky hendek të mbushet me informata të sakta për gjithçka që po ndodh. Një herë të shpjegohet komplet fotografia e këtij problemi, e jo t'i lejohet interpretimi i gjendjes kundërshtarëve të punëve të mira të qeverisë. E di që kemi të bëjmë me një emergjencë e që koncentrimi është komplet në bërjen e më të mirës, mirë po edhe mbrojtja e punës dhe imazhit të vërtet është gjithashtu emergjente dhe e domosdoshme. Jam i vetëdijshëm se kryeministri Kurti po përcjellet me lupë si asnjë kryeministër më herët. Për shkak se edhe ata që duan dështimin e tij e i fryn kësaj fort me qëllimin e vetëm që ta rënojnë besimin e qytetarëve të ai, besojnë fuqishëm se kjo është betejë e humbur. Faleminderit. Tash fjalën e ka deputeti Rashid Çalaj.
të nderuar kryetari i kuvendit, të nderuar ministra, të nderuar deputet të kuvendit të Republikës Kosovës, të dashur qytetar, sot është seanca e dytë që ne po flasim për problemet kryesore që sot janë të mundu qytetarët e Kosovës, dhe këto probleme janë ngritja e çmimeve. U fol këtu për shumë faktor pse ka ardhur te ngritja e çmimeve. U fol këtu që këto faktor janë pengesat në furnizim për shkak të pandemisë, pastaj rritja e çmimeve të gazave kështu me radhë. Të nderuar deputet, sot shumica e qytetarëve të Kosovës janë të shqetësuar për shëndetin e tyre dhe po ashtu janë të shqetësuar edhe për ekonominë e tyre familjare. Shumë krye familjarë nuk mund të flenë, nuk mund të abet gjumin ratë nga brenga, se a do të mund t'ja dalin me këto probleme që kanë dalë tash kohë të fundit. Edhe në seancën e kaluar, kemi folur për rritjen e veçmimeve të produkteve elementare, si që janë buka, krypa, uj, vajet të tjera, pasta ngritja e veçmimeve të naftës, benzines, ngritja e veçmimeve të ujit, dhe paralajmërimi për ngritjen e çmimit të energjisë elektrike. Ne të gjithë jemi dëshmitar për gjendjen e Kosovë, se Kosova po përballet me një krizë të thellë energjetike dhe po ashtu krizë e cila është duke menaxhuar për mendimin tim në mënyrë të dobët dhe nga qeveria dhe kam përshtypjen se kjo është duke menaxhuar sot për nesër. Me vetë faktin se tërë qeveria, Kryeministri Kurti, Ministja Rizvanoli, të tërë deputetet e Lëvizjes Vendvendosje e drejtojnë gishtin nga qeveritë e kaluara, harxojnë energji e nuk harxojnë energji për gjendjen e një zgjidhje për menaxhimin e kësaj krize. Bile në fillim të krizës kemi pas edhe tallje apo ofendim të qytetarëve nga Ministja e Ekonomisë, e cila të drejtën elementare të qytetarëve të Kosovës për nxemje e ka quajtur komoditet, dhe po ashtu duke na dhënë udhëzime se si ne duhet disa pajisje elektrike të hjekim nga prizmat e rrymës dhe të kursejmë energjinë elektrike. Sa i përket qeverisjeve të kaluara, sa i përket 20 viteve të qeverisjeve të kaluara, unë mund të them që e kaluara është historia jonë e mirë apo e keqe. Dhe se historia jonë nuk mund të ndryshohet, por ne duhet punojnë shumë që të kemi një gjendje më të mirë sot, në mënyrë që ta kemi një gjendje edhe më të mirë për të ardhmen tonë. Dhe historia na përcjell neve të gjithëve, qoftë si individ, qoftë si formacione politike, qoftë si shoqëri. Dhe askush nuk mund të ik historisë. Sigurisht që ne nuk mund të ikim hijes tonë, varësisht se pozicionet që kemi ndaj diellit. Ne gjatë 20 viteve të kaluara nga këto qeverisje të ndryshme kemi pas edhe zhvillim, kemi pas edhe punësim, kemi pas edhe konsolidim të institucioneve të vendit, kemi pas edhe ndërtim të rrugëve, autostradave, shkollave, spitaleve, e shumë institucione tjera, kemi pas 24 orë rrymë dhe nuk kemi pas reduktime. Po është vërtet që gjatë tyre 20 vjetëve të kaluara, kemi pas nga qeveritë të kaluara edhe gabime, edhe dështime, bile nga njëherë edhe kesë menaxhim. Por ne a duhet që të mbetemi peng e këtyre gabimeve që kanë ndodhur të kaluarën. Unë mendoj që ne duhet të nxjerrim mësimet e mësuara nga e kaluara dhe të përqendrohemi që të punojmë sa më mirë, që të nxjerrim mësimet e mësuara sa më mirë në mënyrë që të punojmë sa më mirë për të ardhmen tonë. Po është vërtet që disa nga vendimet e qeverive të kaluara, si që pëhatë dhe qeveria sot, ka mund të kenë efekt negativ sot, pikrish sa i përket edhe sektorit e energjis, mos pasjës e strategjive në sektorin e energjis, po ashtu ne duhet që mos të harrojmë edhe kontributin që Lëvizjeve të Vendosja i ka dhënë gjatë tyre vitjeve në blokimin të gjitha projekteve që kanë qenë të kaluaren dhe që në ofruar neve si shoqëri. E di që kolegë të nderuar deputet nga Lëvizja e Vendvendosje do të thënë që në të kaluare nuk ka pasur krizë globale. Në fakt, kemi pasur krizë globale, edhe ato krizë globale financiare. Kjo ka qenë në vitin 2008. Dhe nga kjo krizë globale financiare në mënyrë indirekt është prekur edhe Kosova.
është prekur në investimet e huaja, me qenë se ato kanë ra, kemi pasur probleme sociale, kemi pas ndikim të madh në ulën e remitencave e kështu me radhë. Ne jemi të vetëdijshëm kolegë të nderuar deputet nga Lëvizja Vendvendosja, që ju është thënë që sa herë që të flisni për probleme energjisë elektrike, ju duhet gjithsesi të flisni për 20 vjet të qeverive të kaluara. Vetëm para mendoni, me qenë se jemi dëshmitar të gjithë, që në momentin që kur qeveria ka thënë që rryma është e lirë, në atë moment ZRE-ja ka bërë propozimin për rritjen e çmimeve të tarifave. Në fjalimin e seancës kaluara që e pat kryeministri i vendit, kryeministri Kurti, dhe që përmendi ato fjalët e famshme tash bojlerët dhe filterët, me njëherë të nesërmen ZRE-ja ka thënë që bojlerët janë ato pajisje elektrike në shtëpi që harxhojnë më së shumti rrymë. Ndarë zoti, që kryeministri Kurti mos të përmend pajisje tjera shtëpiake, frigoriferet, si jam i sigurt që ZRE-ja me njëherë të nesërmen do të na thotë që kryesni frigoriferet është dimë, zhvendosni në Ballkan apo në Terrasë dhe futni ushqimet se s'ka nevojë për rrymë elektrike. Të nderuar deputet, rritja e panajmëruar energjisë elektrike me disa tarifa të prezentuara nga ZRE-ja paraqet një shqetësim të veçantë për të gjithë ne. Është shqetësim pasi që këtë blok tarifa paraqesin diskriminim të disa kategorive të konsumatorëve. Janë shumë paqartësi që lidhen me këto tarifa, shumë paqartësi që lidhen me subvencionimin që të bëhet nga qeveria. Qeveria thotë se ka ndarë 75 milionë euro për subvencionimin e konsumatorëve të cilët deri në 600 kWh nuk do të paguhen, do të kenë rritje dhe po ashtu për bizneset. Unë i kam disa pyetje ministres Rizvanulli dhe me qenë se është ministri i financave, pa dashur të bëj rolin e opozitarit, mi po pyetje që më interesojnë shumë. Çka do të ndodhë kur të shpenzohen këto 75 milion euro të subvencionimit? Sa do të jetë çmimi i rrymës, sa do të paguajnë konsumatorët e ambisërisë dhe ata të biznesit? Sa do të ndikoj çmimi i ngritur i energjisë elektrike pasi të mbarojnë këto 75 milion euro rriti, dhe sa do të ndikoj në rritjen e madhe të çmimeve në përgjithësi, me qenë se ne e dim që në momentin që këto 75 milion euro do të harxohen, sigurisht që çmimi i energjisë elektrike edhe për biznese do të rritet. Dhe me rritjen e çmimit të energjisë elektrike për biznese, do të rriten produktet e tyre, do të rritet çmimi i produkteve të tyre, dhe automatikisht atë çmim do të paguajnë qytetarët e këtij vendi. Pra edhe një herë, ministri Rizvanulli, çka do të ndodhë kur të shpenzohen këto 75 milionë euro me çmimin e energjisë elektrike për këto kategori të cilët për momentin subvencionohen nga buxheti i shtetit? Tash te mikrofoni i Fitimukës ja kaloni fjallën deputetit Vendenis Lahu. Faleminderit i nderuar kryetar, shëndetje të nderuar kolegë deputet, përshëndetje edhe për qytetarët që po na shohin përmes televizorit. Në situatën momentale me krizën energjetike në të cilën jemi, do të bënte më shumë sens që kjo seancë sot me kuvendit e thirrur nga partitë opozitare të shërbente si një mundësi e mirë për të gjetur zgjidhjen më të mirë të mundshme në një situatë ku asnjë zgjidhje nuk është ideale. Kjo do të mund të bëhej nëse ne, ju, kolegë të dashur, nuk i jepni lak të vërtetës në mënyrë që të tentoni të përfitoni paksa në këtë situatë jo të mirë për vendin dhe të diskutonit në mënyrë të mirëfillt me ide tuaja se si të dalim nga kjo situatë të cilën është e qartë se nuk e ka shkaktuar qeveria jonë. Sot në krizë energjetike nuk jemi vetëm ne, por është e gjithë Europa. Dhe për faktin se gjithë Europa është në krizë, jemi edhe ne në krizë, sepse ne nuk mund të përmbushim nevojat tona energjetike dhe si pasoj jemi të varur nga importin nga jashtë, import i cili është i domosdoshëm, sidomos dimrit, e kjo import në këto momente
është shumë i kushtueshëm për shkak të çmimit të lartë energjisë elektrike në burzë. Të dashur koleg, është një pyetje shumë e rëndësishme, të cilës ju ose po i shmangeni sot gjatë këtij diskutimi, ose kur e përmendni po manipuloni me të. Pyetja është se pse jemi ne vërtet në krizë energjetike sot. Si që thamë, ne jemi në krizë sepse nuk mund të përmbushim me prodhim nevojat për energji në vendin tonë. Ne prodhojmë në kushte optimale diku mbi 900 MW energji për orë, ndërsa kërkesat janë më të larta se kaq, dhe kjo diferencë importohet. Nga kjo, sigurisht se derivon edhe një pyetje tjetër po ashtu tejet e rëndësishme. E ajo është se çka është bërë me strategjitë energjetike të vendit nga qeverit tona për gjithë këtë kohë që kanë qeverisur, në mënyrë që të mos vim në këtë situatë në të cilën jemi sot. Pra, nuk keni bërë asgjë për atë sa keni qeverisur, ndërsa për atë kohë konsumi i energjisë në vendin tonë ka shënuar rritje, e vetëm në 4-5 vitet e fundit konsumi i energjisë është rritur për 40%. Më lejoni të ju rikujtoj sepse kemi ardhur e pse jemi sot këtu ku jemi. Ju e keni refuzuar revitalizimin e termocentralit Kosova A me shtim të kapacitetit të ti për 400 MW energji elektrike për orë, të ofruar nga Bilfingeri Gjerman për një shpim jashtëzakonisht të voletshëm në vitin 2015. Ofertë të cilën Kosova vështirë se do të mund ta ketë më. Ju e dini se edhe kancelarja Merkel është befasuar dhe në takime u ka kërkuar të pranoni dhe të filloni punën për revitalizimin e termocentralit Kosovës A, për rritjen e kapaciteteve të energjisë në Kosovë, por ju nuk e keni bërë këtë dhe keni refuzuar. Termocentrali A i revitalizuar, së bashku me termocentralin B, sot do t'i përmbushin edhe nevojat e orëve të pikut për furnizim me energji elektrike, e sot nuk do të kishim nevoj për këtë diskutim dhe për këtë temë fare. E shtoja këtu kësaj edhe faktin se keni shitur distribucionin për 26 milion euro, kur vetëm objekti i saj të nënkalimi ka atë vlerë. Kjo e rëndon edhe mëtej situatën dhe menaxhimin të cilit i është bërë sistemit energjetik në Kosovë. Prandaj të nderuar, pse ne sot nuk mund të përmbushim nevojat e vendit me energji, fajin e keni jo nëse veç po e kërkoni sot këtu fajtorin. Mos tentoni të manipuloni qytetarët. Nuk ka rritje të çmimit për energjinë të cilën e prodhon KEKU. Rritje të çmimit mund të ketë për energjinë e cila po importohet, e ky import i cili vendet po i kushton shtrejt duhet të mbulohet disi. Kështu që do të ishte mirë që të japnit ide se si, duke kërsuar sa më shumë qytetarin mund të japim zgjidhje kësaj çështjeje dhe jo të vazhdohet me retorikë të thotë e jo racionale me të cilën po abuzohet me qytetarin. Po e përsëris edhe një herë. Është refuzuar oferta fenomenale Bilfingerit me shkaj keni shkaktuar një dëm jashtëzakonisht të madh vendit. Janë hequr bloqe tarifore që kanë çuar drejt një rritjeje enorme të konsumit të energjisë në vend, pa rritur kapacitetet prodhuese të energjisë. Është keshmenazhuar KEKU duke u amortizuar maksimalisht. Prandaj nuk keni të drejtë morale për të kritikuar për krizën energjetike në të cilën jemi. Dhe çfarë është më rëndësishme, nuk keni kurfar propozimi konkret, me atë sa dëgjova nuk pati ndonjë propozim konkret përveç një refuzimi iracional para një situate e cila kërkon zgjidhje. Prandaj unë juftoj që t'jepni propozimet e juaja, jepni idetë, dhe do të ishte mirë që t'ju dëgjojmë për çdo ide e cila do të mund të ishte në favor të qytetarëve, por kjo bëhet duke qenë parimor dhe duke lënë anash demagogjinë dhe retorikën e thotë e cila shpeshherë u dëgjua sot në këtë kuvend, dhe retorikë e cila nuk do t'i shërbej qytetarit, nuk do t'i shërbej furnizimit të vazhdueshëm dhe me të mirë me energji elektrike vendit. Faleminderit. Fjallën e ka deputeti Hysen Berisha.
Nderuar kryetar, antar të kabinetit, deputet, dashur qytetar, si që kam thënë edhe në debatin e të hetjes, rritja e çmimit të energjisë elektrike është e jashtëligjshme, sepse nuk i ka kaluar procedurat e shqyrtimit tarifave sipas ligjit dhe nuk ju kanë nënshtruar debatet publik, prandaj unë dhe Partia Demokratike kundërshtojmë këtë rritje. Nderuar qytetar, kriza energjetike në Kosovë nuk erdhi si rezultat i krizës energjetike globale, sepse Kosova nuk u ndikua nga kriza globale energjetike, por edhe sikur ndikuai, ky do të ishte ndikim i papërfillshëm, sepse lëndën e parë për prodhimin e energjisë e ka të veten dhe i ka kapacitetet e veta prodhuese, të cilat edhe pse janë vjetra, që nga 2008-a janë mirë mbajtur dhe janë bërë remonte të rregullta. Pastaj Kosova nuk varet as nga gazpërqyesi i Gazpromit, as i Nord Stream, as të naftësjellës si TAP apo Nabico, as nga kriza politike në Ukrainë e Rusi, prandaj këto arsyetime nuk shëndrojnë. Kryeministri dhe qeveria e tij e sollën këtë krizë energjetike si rezultat i keq menaxhimit, sepse nuk u krijuan rezervat energjetike me kohë, u ndërhyj me urdhra politik në operimet e kekut, pa u bërë inspektime të duhura dhe përpasoi krijuat avari në bllokun 2, duke shkaktuar miliona humbje edhe kekut edhe Kosovës. Tani po kështë përdorni para për ta shtuquajturit ekspert, dhe për këte kisha kërkuar nga prokurori shtetit nisë e tim për këto humbje të qëllimshme që po i shkaktuar Kosovës. Kur ju e morët për shtetin, Kosovën e keni gjetë me stabilitet energjetik, me pavarësi energjetike, të hequn nga bloku me Serbinë dhe në një blok me Shqipërinë, me linje interkoneksioni funksionale prej 400 kW, me bursh shqiptare të energjisë, por babzia dhe patituria juj dhe qeverisë tuaj e solli këtë krizë. Dhe paradoksi më i rëndë e më i madh është kur ministra e qeverisë tuaj e fajson pavarësimin energjetik nga Serbia si shkak për mungesë të energjisë. Më duhet t'ju kujtoj se me gjithë kufizimet që i kishte qeveria pavarësisë, kur e mori pushtetin vitin 2007 me një buxhet prej 700 milionesh dhe sfidën e shtet formimit përpara, me gjithë atë arriti ta përmirësoj furnizimin me energji, arritit me investimit e duar në rjetë, në përriparim dhe mirëmbajtjen e duar të kekut, si dhe ju hapi rrugë investimeve për energji të gjelbër, duke përmbyllë kuadrin e plot ligjor dhe duke hapur rrugë për investitorët. Ju kujtoj se sot prodhohet 230 MW energji e ripërtritshme, e jo as 60 sa tha sot kryeministri, apo 70 sa ka thënë e javën e kaluar, dhe kemi rreth 800 MW leje, licenca, autorizime tjera për ndërtim të kapaciteteve energjetike, dhe kjo tregon se qeveritë e kaluara kanë bërë shumë në hapin e Kosovës për investime. Të gjithë këta investitorë i kanë plotësuar kushtet ligjore dhe teknike ku i kanë marrë lejet. Por shtohet pyetja, pse ata nuk po ndërtojnë këto kapacitete? Fajtore sot është qeveria juaj. Tani edhe investitorët tjerë që kanë marrë leje për ndërtimin e këtyre projekteve energjetike po hezitojnë, dhe vetëm për dy arsye. E para është pasiguria se në një arbitratë të atërheshin lejet dhe ato janë marrë, edhe pse ato janë marrë në formë të rregullt ligjore, siç keni bërë me një kompani që investon te diku në vështri, një 100 MW energji kompani franceze. Dhe e dyta, se kur ju kryeministër dhe lëvizja juaj ishit në opozitë e keni stërkequr këtë vend duke kallur institucionet, besar dhe policinë, dhe me për këtë edhe hezituat tentë të investuat në Kosovë. Arsye pse investitorët nuk po realizojnë projektet e tyre është sepse nuk po i krijoni siguri. Sepse ju dhe qeveria juaj në vend që të lëboni për të inkurajuar institucionet financiare si Berxha dhe Banka Botërore të financojnë projekte investive në Kosovë për të rritur mirëqenien dhe vend të punës,
po merë një kredi hua për skema sociale për të arritur numrin e vërfaljakve social. Ju kujtaj, kryeministër, ju dhe që vëristuj, se në pretendimet për të fajsur tjetët nga kaluara, se edhe në qeverisjet e tjera janë arrestuar zyrtarë të lartë pushtetit në emër të luftës kundër krimit dhe korrupsionit, edhe nga vetë Partia Demokratike sa ishte në pushtet. Por ato arrestime dhe procese gjyqësore po vërtetuat se ishin fabrikuar e të montuara nga ju si opozitor dhe zhut me fasonin nga të kjo deklarat. Zoti kryeministër, lidhur me aferën Pronto, besoj e pa të epilogun. Të gjithë donet pafajshëm dhe për ironi pikrisht në kohën kur ju administroni drejtësinë. Ata burra donet pafajshëm dhe drejtësia e vërtetoj se i citoj. Kanë kryer vetëm fund të përditshme menaxheriale që u takonin. Atëherë po rezulton se ju i pasni kesh përdorur këto incizime, sepse me ato ndërtuat narrativin e demonizimit të kundërshtarëve politik, duke ngrit akuzat të rrënshme, duke stërkequr vendin të. Drejtësia foli fjalën në vetë gjitha nivelet, që nga gjykata themelore e deri te ajo supreme. Tas mos u mundoni me propagandën e ndëgjuar fantastike të tashmës, të arsytoni se drejtësia është e kapur. Kjo më nuk qëndron. Ju kujtoj kryeministër se rezultati opozitarizmit tuaj e dëmtuat Kosovën duke i dhënë imazhin e vendit të krimit e të korrupsionit, çka po bën edhe sot më shumë në forume, shumë forume ndërkombëtare, po edhe ato vendore. Prandaj ato procese bashkë me kauzat tuaja të rrënshme lagë Kosovën, pa liberalizim vizave, pa avancim e integrime evropiane, pa investime të huja dhe ikje masive të thrive që është një trend. Tani po ju pës, kur do të filloni të arrestoni ministra tuaj për kontrata një burimuar shumë milionçe, pa kalu filtri në OSHP-s të cilin nuk po e bëni funksionale, për kesh menaxhimin e kontratave për mos realizimin e projekteve dhe për ndalin e tyre si që këti verë dhe në sektorit matë ndishmë atë të forqës e që ka shkaktuar të fishimin e kostës e tyre. Dhe të poti referohen një Transparency International for Defense and Security e shifni se kanarë dhe aty të përfundimi sa shuhet Kosova e shpresa Kosovës që të ketë ushtri. Kryeministër, ato dëmet që i keni shkaktuar Kosovës si opozitar do t'jenë minuar e krahasuar me dëmet që po i shkaktoni si qeveri. Në gjitha fushat, edhe sigurinë mbrojtje, edhe ekonomi, edhe politikë, edhe arsim, edhe kudo. Prandaj, zoti kryeministër, kërkon ndihmë dhe bëjë një qeveri tranzitore me bazë gjërë, ndryshësh, si që ta kam thënë edhe në debatin e kaluar, jeni vetëm kryeministër dhe qeveri që rrezikoni të largoheni nga dhuna dhe revolta qytetare. Për këtë i ftoj edhe disa deputetë zyrtarë të pozitës që të mendojnë në këtë drejtim, sepse Kosova do të ketë pasojë të pariparueshme. Na duhet të jemi korrekt në fjalën publike dhe ta themi pa hipokrizi. Ju jeni të njohur dhe të ditur për kundërshtimin e krijimit të kapaciteteve energjetike me bazë të ngjillin. Ju jeni të njohur dhe ditur për kundërshtimin dhe detyrimin kundër global që të rriqet, ku edhe i humbëm 500 megawatt energji edhe u penalizuam me 14 milion. Kurse sa i përket Bilfinger, ju e dini se është një studim e cili është shumë diskutabile nëse mund të implementohet në strukturat e termoelektronikës. Ju faleminderit. Nga Lëvizja Vetëvendosë, si e radhën e ka deputeti Burim Meta. Faleminderit kryetar, përshëndetje kabinet qeveritar. Që nga herët
vazhduam me një seancë të shtërgjatur, për të cilën besoj dhe mendoj që do të jetë njëra ndër seancat më të shikuara nga qytetarët e Republikës së Kosovës, mirë po vlerësoj që do të jetë edhe një ndër seancat me impaktin më negativ e cila e ka paraqitur përmes televizioneve tona. Tani, si që dini, jemi në një gjendje pak sa të rënduar të shëndetit mendor nga pandemia COVID-19, mirë po edhe këto muhabete pro et kontra të opozitës edhe pozitës tani, besoj që e kanë rritur shqetësimin, tensionin, angthin e nervozën të qytetarët tonë. Prita që po bëhemi bashk në bazat të një harmonie dhe të gjejmë, të japim propozimet tona konkrete se si qytetarit të jetë në qendër të vëmendjes dhe krejt në fund përfitues të jetë ai. Mund të shkëpus një shembul si që dha deputetja Bajrami pak më herët. Me gjithate, dua të them që bindjen time dhe besimin tim për qeverisjen Kurti dhe kryeministrin Kurti për punët e mira të cilat po i bën, mendoj akoma. Gjithashtu, intervenimet në institucionet qeveritare të gjetura, paksa të dëmtuara e të varfëruara, i cili po kontribon në mirëqenien e tyre në secilin ind dhe organ për të mirë funksionalizuar. Dhe gjithashtu, vlerësoj që edhe në termocentralet tona jep kontribut, duke pasur parasysh që kemi pasur prishje të shpeshta herë të pashëllimshme nga vjetërsia për të ulur reputacionin e ndonjë qeverie eventuale, sikur në këtë rast qeverisë Kurti. Nuk pajtohem me propozimin e ZRE-s për të dëmtuar qytetarët tanë, po që se është njërë nga arsye që të rrisim kursimet, unë mund të shkëpus një shembul nga përvoja ime individuale ku më tepër se 80% të populatës janë në të njëjtin pozicion. Unë gëzoj një familje 4 antarëshe dhe jetoj në një banes 54 metrëshe 4 orë. Dhe krejt në orët e mazditës e filloj jetesën në atë banes. Dhe si është e mundur të kursej, kur mazdite jam aty dhe gjithmonë asnjëherë fatura nuk më vjen në 1100 kWh të shpenzimeve. Në të njëjtin pozicion janë edhe shumica e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ju lutem, qytetarët janë në hall dhe ne duhet të jemi në shërbim dhe kësaj here edhe në mbrojtje të atyre të cilët nuk janë zot të vetës. Ky shtrejtim i energjisë elektrike do të cenonte akoma më shumë mirëqenien sociale të atyre personave, duke synuar edhe mungesën e qasje të nevojave elementare për jetesë si që kanë. Gjatë gjithë kohës, fushatën e kemi u heqër duke thënë që deri më tani është bërë politik me qytetarët, për tani duhet të bëjmë politikën bashkarish me qytetarët. Dhe edhe unë po bëj thirje që këtë politik tani e tutje të bëjmë me qytetarët dhe gjithmonë të fokusohemi të këta. Gjithashtu një edhe në dyshuese që më bënë që mos të përkra vendimin e ZRE-s është që thëtë që rreth 29% të konsumatorve atakohen nga kjo rritje. Dhe unë mendoj që kjo është një gabim, duke thënë që në mënyrë të drejt për drejt, rreth 68% të qytetarve të shtëpive, familjeve tona atakohen nga kjo rritje, duke shtuar rreth 103.000 familje ku afërsisht janë me shpenzime 0 dhe gjithashtu 54.000 më pas të cilat harxhojnë deri në 100 kW për orë në muaj. Deputet të nderuar, qytetar të nderuar, unë tani do ndaj një mendim ndryshe, jo për të përbashkuar me opozitën, por këtu nuk do të jem kundër asnjë dokumenti dhe asnjë vendimi shqip i cili
është në kuadër të në mënyrë të drejtë për drejtë ku janë përfituesit e familjarët tonë, dhe gjithashtu do të jem kundër, vota ime do të jetë kundër rritjes eventuale shtetimit të rrymës elektrike. Faleminderit shumë. A Belard Davis për vete, a për krejt? Mirë, radhën tash e ka deputetja Ariana Musliu Shoshi. I nderuar kryetar i kuvendit, antar të kabinetit qeveritar, të nderuar kolegë deputet dhe shumë të dashur qytetarë. Në shumë veprat të filozofisë politike në etapat të ndryshme kohore, e lexojmë atë që një udhëheqës duhet tashmang, e që është urrejtja dhe pakënaqësia e popullit e vetë. Sepse natyra e popujve dhe është e ndryshueshme, është e lehtë që t'i bindesh për diçka, por është e vështirë t'i mbash në këtë besim. Populli i Kosovës në të gjitha statistikat del të jetë populli më i varfër në Evropë. Ky popull, të cilin kryeministri së bashku me shumë kolegë e marrin rolin e mësuesit me disciplinu, sepse e konsideroni të papërgjegjshëm e që shpenzojmë shumë energji dhe atë pa nevoj. Pra, për me vërtetu përgjegjësinë e shpenzimit të energjisë që qytetari i Kosovës bën, duhet së pari të tregojmë mesatarën mujore të konsumit të energjisë për kokë banori në disa shtete. Të fillojmë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku konsumi për kokë banori është 990 kW. E kemi Gjermaninë në Evropë, pra 537 kW. E kemi Serbinë në rajon, që është 360 kW. E kemi edhe Malin e Zi me 376 kW. Ndërsa, kabinet qeveritar i nderuar, Kosova shpenzon 185 kW për kokë banori. Pra fiks sa gjysma e një banori në Serbi, apo mund të masim edhe me harxhimet që i bën në Mal të Zi për konsum pra që bën për kokë banori. Pra, zoti kryeministri, i cili nuk është këtu, bazuar në këto statistika ju dhe kabineti, duhet t'i falendroni për këtë kulturë të kursimit qytetarët e Kosovës dhe ju t'i konsideroni të papërgjegjshëm, sepse shifrat po na flasin ndryshe. Zotin kryeministër, edhe po të ishte i ideologjisë së djathtë, nuk e besoj se do ta përkrahë më shumë kompaninë private para mirëqenjes së qytetarëve të vet. E ky vendim që pritet të merret së shpejti për shtrëngtim të rrymës, e që dua të besoj që ju si qeveri nuk do e bëni këtë gabim, më së paku pritet nga një kryeministër dhe një qeveri e majtë. Zoti kryeministër, nuk mund që gjithmonë të fshehet pas së kaluarës. Çështja e energjisë është çështje e sigurisë kombëtare. Ne jemi në një situatë ku po favorizohet i fortin në kurrez të qytetarit. Kur kompania privatizohet, rrjedhimisht ajo duhet të i marrë përsipër edhe rreziqet, ashtu siç e merr profitin, sepse në Kosovë ka monopolin. Nuk ka asnjë logjikë që kompania private në këtë rast keci të merrë të gjitha profitet për tërë këto vite që ka operu, dhe tani kur është momenti i humbjes, të kërkohen që të gjitha humbjet të imbulon shteti i Kosovës me konkretisht taksa paguesi. Përgjithësia në këtë rast është e qeverisë dhe e kecit, dhe jo e qytetarëve të Republikës së Kosovës, sepse është detyrë e menaxhimit të kecit që të bëjë planifikimin e konsumit të energjisë elektrike. Dhe nëse nuk janë të aftë, kjo tregon që nuk kanë kompetencë të planifikimit të menaxhimit. Në këtë rast, zoti kryeministër po tregohet i pafuqishëm me marrë vendimet për të cilat i ka akuzuar të gjitha qeveritë e kaluara një nga një. E kujtojmë qëndrimet e kryeministrit kur thoshte se për të mirën e vendit, keci duhet të nacionalizohet dhe mendoj që e ka mundësinë e artë. Për më tepër, ju si qeveri, së bashku me varësit tuaj të zgjedhur nga ky kuvend, e që është rëndësishme të potencohet si janë të propozuar nga ju, pra zë re, kanë të hartu një dokument i cili nuk ka bërë asë një sudim, se cilës struktur të konsumatorëve po ju ngarkohet barra e rritjes së çmimit. Për mes këti vendimi, u tha dhe me herën nga kolegët, janë dy kategori që për mes subvencionimit rritja ju mbetet zero.
Kategoria e parë fra janë familjet që harxojnë në 600 kW dhe kategoria e dytë janë bizneset. Mos e harrojmë që është pikërisht ky brez i mesëm i shoqërisë apo klasë mesme e shoqërisë që harxojnë mbi 600 kW. E po ashtu janë edhe tatim paguesit më të mëdhenj, e që rrjedhimisht edhe paguajnë përmes këtij 75 milionshit si subvencion nga qeveria, por edhe të rritjes së çmimit të energjisë. Dhe kjo është një padrejsi e dyfishtë që ju bëhet. Është obligimi atij që qeverisë me ofru zgjidhje, sepse pushtetin e keni marrë pikërisht për këtë punë. Plot një dekad e kemi parë fushatën që do të rrisën pagën minimale në 350 euro dhe do të ullet qmimi energjisë. Por, qka pushojmë sëtë? Pushojmë rritjet e qmimeve, favorizim të fortit dhe qdo ditë më shumë posulmohet shumica e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Pra, gabimet e mëdha të qeverisë po i kushtojnë vetëm qytetarit. Nuk është as pak e drejtë që me parat e taksa paguesve të mirë bëhet profiti i kecit, e duke vënë në pikpyetje edhe lishmërinë e ndërprerjes energjisë elektrike për qytetarët dhe për industrinë edhe ashtu që është e pakt dhe e pazhvilluar në këtë vend. Në fund, zoti kryeministër, bashkë me qeverinë e MZR-në, e cila më shumë po i mbron interesat private se sa publike siç e ka detyrë, duhet ta shqyrtoni këtë propozim vendim dhe të gjeni një zgjidhje tjetër për hir të jetës tashmë të rënduar të qytetarëve tanë. Faleminderit. Fjallën e ka deputeti Hakia Abazi. Faleminderit zoti kryetar, të nderuar kabinet qeveritar, të nderuar qytetar. E para, para se të thellohem çështjen që është ngrit në këtë seancë të jashtëzakonshme, do të kisha dashur të përdor minutën e parë me thonë që emrat e përveçëm që sot u masakruan këtu, si zotit Fejzullahu, nuk duhet me qenë praktik e parlamentit tonë. Jo për faktin tjetër, po njeri jo ka karrierë politiket e profesionalet cilën duhet me respektu e vendimet kërën marrën marrën nga shefat e ti. Dhe thëtë, nëse lëshohemi në këtë listë të emrave, sigurisht që Ministri Besim Beqaj është njeri kryesor, fajtor, për efektin zinxhiror të problemeve në sektorin e energjisë. Tani, vetëm pse zoti Besim Beqaj nuk është më figur publike, vetëm për shkak se kemi gjyqësit kapun edhe elshon prëntën pasni të denuar, kjo nuk do të thotë që duhet vartësit e tyre të masakrohen këtu në parlamentin e Kosovës. Do të thotë, ideja është që ne duhet të thellohemi në përmbajtje dhe jo tentim që emrat e njerëzve të përveçëm të merren edhe të vendosin këtu në spikom nga njerëzit. Tani, në çështjen e ngritur, sigurisht që edhe ne jemi të interesuar që këtë gjendje të jashtëzakonshme, emergjente, ta trajtojmë me masat të jashtëzakonshme të cilat mund të adresojmë problemin për kohën sa do të zgjatë problematika me cilën po merremi. Mirë po, kjo gjendje jashtëzakonshme, kriza me energji ka qenë konstante, absolutisht konstante. Dhe nuk është hedhje fajit, është munges e një koncepti, një platforme me konsenzus për atë se çfarë në fakt duhet bëhet që të kalojmë në një sistem energjetik i cili është i qëndrueshëm, i cili i ofron mundësi zhvillimi edhe ka një vazhdueshmëri në kërkesën e qytetarëve për zhvillim. Nëse më kujtohet drejt në programin e qeverisë, në paraqitjen e programit të qeverisë ka qenë thirrja e parë që të krijohet një konsenzus ndër parlamentar, ndër partijak për çështjen e energjisë. Ka qenë edhe për arsimin, sepse nuk mjafton një mandat qeverisës që të krijohet konsenzusi për një zhvillim të një sektori cili është kaq me rëndësi dhe politika që vendosen sot efektojnë gjeneratat. Tani e vërteta është që kriza që është shkaktuar në nivelin global e ka efektuar edhe çështjen e çmimit tek ne. Mirë po, nuk mendoj që ne duhet të zhvendosemi përgjithmonë prej idesë që këtu nevojitet një tranzicion i energjisë në
atë që është energji e sektori qëndrushëm në përgjësi në trendet të cilat Bashkimi Evropian i ka të bazuara në marveshin e Parisit dhe paktin e Glasgow. Ne nuk duhet bëhemi alarmant vetëm për faktin se në parlament duhet përgjithmon të ekzistoj korniza e diskutimit si me qenë fushat elektorale. Andaj, mendoj komisioni përgjegjës, bashkë me ministrin, edhe ekspertët, sidomos akademikët universitar, duhet ulen që ta largojnë këtë farë tentimi që çështjet profesionale, specifike, afatgjate, të bëhen gjithmon çështje e debatit parlamentar vetëm për vota, edhe vetëm për konfuzion të publikut. Hajde thellohemi në çështje edhe ta marrim shqyrtim në përmjet komisionit profesional, i cili duhet të ofroj zgjidhje afatgjate. Për ndryshe, jemi të e terrorizu qytetarin, jemi të e konfuzu çështjen, edhe nuk jemi të e drejtu problemin thelpsor të energjis në drejtimin e duhur. Tani nderuam kolegë, 1.38 cent është litra e benzinës, edhe ajo është energjent. Edhe naftës, çmimet janë ato që determinohen prej tregut global. Mos t'i hedhim hisyve njerëzve të tentu që fajn ta vendosim bi qeverin, se sigurisht edhe super qeveri me qenë kome post pa mundur me bos gjidhje që ka që shpejta për një sektor që ka që kompleks edhe të rëndësishëm. Do të thotë, nëse flasim e përgjithësi, atëherë t'i kthejmë konceptin ndërtimit konsenzusit të përbashkët ndër parlamentarë, ndër partijak për mi dhonë zgjidhje këti problemi jashtëzakonisht të rëndësishëm. Kosova e ka 98% të gjenerimit energjisë elektrike prej linitit, që shkakton dëmen mjedis, dëmen shëndet publik, kosto jashtëzakonisht madhe, deri në faktin që qytetari Kosovës jeton 6 vjet më pak se cili do qytetari rajoni tjetër për shkak ndotjeve të konstante. Kjo du të mbahet men gjatë gjithë kohës kur bëjmë llogari për diversifikim të patjetërsueshëm, të domosdoshëm sektorit energjetik, sidomos në ngritjen e eficiencës e cila është, mendoj, më urgjente se gjithçka tjetër. Është e mundur me jetu me 1100 kilovator nëse izolimi i shtëpive bëhet, nëse dyert edhe dritoret e shtëpive bëhen të standardit çfarë kërkohen sot me Unionin Evropian. Dhe në rrjedhshmëri, kjo na zvoglon kërkesën e energjisë elektrike. Por, nuk mund mshehemi mas dështimit që për 20 vite nuk kemi kod të ndërtimit. Zoti Fadel Ismaili që ka qenë minister, është diskutu, është e kod me dolë në televizion me tentu me bo politikë. Ka qenë minister, ka dështu me pru kodin për ndërtim. Rrjedhimisht që 20 vite ndërtohet pa kriterë, pa izolimin e duhur, pa formën e izolim, edhe i është kriju favore mafisë të ndërtimit, e cila ndërton lirë edhe shetë shtrejt. Eficienca, energjia, janë ato të cilat ma e lira është aja që nuk përdorët fare. Nëse nuk bëhet kjo, sigurisht që mujmë më ndërtu edhe tri termocentrale tjera, të cilat janë base load, që na kushtojnë jashtëzakonisht shumë, e nuk mundemi asë mi mirë mbajtë si base load, në bazë të kërkesës së pjesës dërmuese të vitit, dhe rrjedhimisht e fusim vendin në çorsokak sa i përket strategjisë qëndrueshme të furnizimit me energji elektrike. Një gjë që duhet pa tjetër me thonë kur jam këtu, negociatat me Kontur Globalin kanë qenë ilegale. Ligji për prokurim publik ka kërku 3 oferta. Negociatat me Kontur Global janë bërë me 1 kontraktor vetëm, për që ata ka përfundu aty ku ka përfundu. Me dështim katastrofal, me munges të interesit të investitorve, edhe me munges të plot të arsyeshmërisë së ndërtimit të termocentralit. Ka qenë ilegal. Po, si në rastin e prëntës, kur nuk ndjekën veprimtarit ilegale institucionale, sigurisht që deri nuk qka për drejtësia, nuk kemi me pas mundësi me po që njerëzit të cilët janë përgjegjës për sektorin ku kanë betë, për keq përdorimet që janë bo, për subvencionimet e humbjeve teknike të cilat kanë qenë zotemi privatizimit të distribucionit e kur nuk janë realizu, nuk më rrje dhe aty, do të thëtë nuk mundemi me bo zgjidhje nëse nuk funksionan ligji. Nuk kemi me mujtë me bo kur, asgjidhje.
lejoni letbohen zgjidhje, letbohen standardet e shteteve, qoftë edhe të rajonit, si Slovenisë, sigurisht që kemi me bëhë zgjidhje afatgjate edhe zgjidhje të mira për edhe për qytetarët, edhe për publikun. Të kthehem te pika kryesore, jemi në gjendje të jashtëzakonshme, na nevojiten masa të jashtëzakonshme për me dalë edhe menaxhu situatën në cilën jemi. Të gjitha debatet tjera profesionale, unë kisha kërku me mirësi të orientohen te komisioni profesional, të përfshijen ekspertët vendore ndërkombëtar, që dalim me zgjidhje afatgjate për çështjen më të ndjeshme të aspektit të shëndetit publik, por edhe të aspektit të zhvillimit të qëndrueshëm, duke përfshirë edhe mbrojtjen e mjedisit edhe shëndetit publik. Faleminderit shumë. Mirë, tash fjallën e ka deputeti Bekim Haxhiu. Faleminderit kryetar, nderuar kolegë deputet, kabinet qeveritar, nderuar qytetarë të Republikës Kosovës. Lejoni që fillimisht të sqaroj kapacitetet aktuale prodhuese të energjisë që i ka Kosova bazuar në raportin zyrtar të zëres. Aktualisht në Kosovë nga termocentralet prodhohen 980 MW energji elektrike, nga hidrocentralet 85.5 MW energji elektrike, nga energjia me erë 148 MW energji elektrike, dhe nga panelet solar 10 MW energji elektrike, pra gjithsejt janë 233 MW nga energjia e ripërtrishme. Pra bazuar në këtë rezultant se sot në Kosovë prodhohen 1213 MW energji elektrike. Bazuar në atë që u tha edhe nga kryeministri, por edhe nga raportet zyrtare ditore të regulatorit të energjisë, delë se konsume mesatare ditor, pra nga i 906, taj maksimalin e 1350 MW, pra konsume mesatare ditor, pra rrëth 1000 MW, apo 1128 MW, pra mbulohet në tansi nga kapacitetet vendore të energjisë elektrike, pra mas funksionimit, apo futës funksion të termocentralit Kosova B, nuk ekziston asë një arsye shmëri për rritjen e çmimit të energjisë elektrike, me shqyu edhe në terma ekonomik, pra neve na të projnë edhe 85 MW për eksport. Dhe nëse këto 85 MW janë gjatë 20 orëve, kur piku është me jollet, dërsa në 3 orët e mbrëmjes nga ora 8 deri në 11 mbrëmjes, kur është piku me lartë, pra edhe mund të gjinën zgjidhje të tjera. Në ndëruar qeveritar, po kërkojmë nga ju që me ekspertët e fushës e energjisë, po edhe me ata nga opozita, të ofroni qytetarëve zgjidhjen pa shtrëngim të energjisë elektrike. Kjo është për faktin se kur kryeministri Kurti ka marrë detyrën, ju kam thënë se do të kërkoj nga ai të zbatoj standardin e qeverisjes që ai vetë e ka kërkuar sa ka qenë opozitar. Prandaj, edhe ai nuk po ka dëshirë mi a përmend premtimet apo zotimet që i ka bërë si opozitar, mi e po është e pashmangshme, sepse nga i premtimi për lirimin e të vëshës për produktet elementare ushqimore, nga i premtimi kur thoshte se buka nga 36 cent do të bëhet 31 cent, ndërsa buka sot do është 22 cent deri në 50 cent, nga i premtimi që sheqeri nga 78 cent do të ulë në 62 cent, e është shtrajtu në 87 cent, e qumshtin që nga 91 cent do të bëjë në 78 cent, edhe kjo është shtrajtu në 93 cent, e nga vaj pra që ishte qmimi prej 1.23 cent, të bëhet 1.6 cent si pas zotime dhe standarde që kërkon të Kurti, tash është bërë në 1.69 cent e deri në 2 euro. është premtu edhe lirimi e energjisë elektrike, dhe për këtë ka pas besim të qytetarve me 50% basu në ato zotime dhe ato premtime. Me shtrëngimin e energjisë elektrike, sot
do të plaskitën qytetarë të Kosovës, direkt në buxhetin e tyre familjarë. Me këto shtretime, po vjedhen drejt për drejt qytetarët e Kosovës në buxhetin e ti familjarë. Populli thotë, kur të vjedhë qytetarin kulet për buxhet shtetet ma mirë mës vetë. Është premtu edhe punë, edhe drejtësi, por asë një vend diri punës nuk është kriju, e asë një pagë nuk është rritë asë sektorin publik, e asë sektorin privat, gjatë këtyre mujve të qeverisës kurtin, donëse ishte premtuar një pagë minimale 350 euro, e ne vazhdojme funksionu me atë pagën minimale që ka qenë shumë vite më parë. Këto tarifa, të cilat po imbështetë qeveria, nuk janë tarifa të drejtësisë, janë tarifa të diskriminimit dhe të pabarazis. Nuk mund flasim për barazi nëse ti aplikon tarifa, sepse askon nuk thuhet, as nuk mund të argumentohet se të varëfrit shpenzojnë me pak energji elektrike. Kjo është e lidhën drejt për drejt, edhe me numrin antarë familjes, por edhe me standardin e jetesës, edhe me ato investimet të cilat u thanë eficient, sepse të pasurit kam pasur mundësi të bëjnë edhe shtëpit me izolim, por edhe me energji solare. Por a i varfri me ze ka bo një shpi dhe nuk ka pasur mundësi t'ja bëj izolimin, pra da edhe mund t'i shkoj faktura më shtrejt. Pra nuk ka arsyeshmëri dhe për abi. Kjo tarif është e lidhur drejt për drejt edhe me shtimin e popullsisë. Kjo tarif, ju thot çifteve të ri, që mos u shtoni, sepse një familje, 5 antarëshe, nuk ka gjasa as minimale që t'i vije faktura e rrymës në 1000 kW. Pra, me këtë mënyrë tarifore të propozuar, ju bjothoni qiftë të ri, mos u shtoni, sepse nëse bëni ma shumë se 3 antarë familjes, ju keni me pagu ma shtrajt rrymë. Ju bjothoni qytetarë të Republikës Kosovës, nëse dërëshërëni të shtoni, ju duheni me dalë në Evropë. Sepse vetëm këtë vit 56.000 qytetarë të Republikës Kosovës kanë ikur nga Kosova. Ndoshta tash këto nuk mundet me evre kryeministri Kurti. E ka pak vështirë me evre këto vujtje edhe përpjekje të qytetarëve. Ndoshta edhe vërtet qytetarët në një ka mujtë mos me e ditë sa e kanë energjia elektrike. Por tjeni të bindu që nësa aprovohet ky propozim i qeverisë, i ZRE-s, nëse propozohet kalon ky vendim, vërtet qytetarët ka me mbajt men mirë fakturën e energjisë elektrike. Ka me mbajt men fakturën e energjisë elektrike, sepse do të duhet të kursejnë nga gjërat elementore dhe nga shkollimi i fëmijëve tyre për me pagu fakturën e energjisë elektrike. Pra ndaj për dhëtë kryeministri se të kalumen nuk e keni di sa ju ka orë faktura energjisë, po ta shune ju të regoj juve edhe keni me mbajt vërtet në men sa keni me pagu fakturën e energjisë elektrike edhe keni me mbajt men për çdo muaj. Këto ndryshime të kryeministit Kurti dhe këto vujtë të qytetarëve, kryeministri Kurti sot nuk i vrenë, sepse tash është hyp në eskort të xhipave, e ma trotuarët nuk janë për të, e ato vujtjet e qytetarëve që sot në ndalin neve në trotuar e kërkojnë që edhe të protestohet e të njësohet protesta masive kundër shtrejtimit të energjisë elektrike, tash ato nuk i vrenë. Sot betejë e qeverisë nuk është me opozitën, beteja qeveri sot është me arsytu shtrejtimin e energjisë elektrike. Beteja qeveris është me realizu një rritje të qeveri të shtrejtimit të energjisë elektrike dhe me arsytu atë. Beteja e qeverisë së Republikës Kosovës e Kurti 2 është me levizjen vetëvendosje dhe premtimet që levizja vetëvendosje i ka japë para se morë në pushtetë. Është premtu një barazi, por është premtu edhe ulje e smimeve, edhe nga halët të shumta që kanë qytetarët përveç ikjes masive, edhe shtrejtimit të energjisë elektrike, të konsumit ditor, po ju propozohet edhe një shtrejtimi energjisë elektrike. Prandaj po kërkojmë nga qeveria që të reflektoj, mos të shtrejtohet energjia elektrike, sepse nga premtimi krejt dhe drejt, po del që tjetë krejt dhe shtrejt.
bazu edhe në çmimin e konsumit të përditshëm ditor dhe konsumin e energjisë elektrike të propozuar. Dua t'ju rikujtoj se çmimet në Kosovë, se ka dëshirë që të referohen edhe çmimet me vende të tjera në bashkimit evropian, unë dua krahasu vetëm ato me Gjermaninë. Sot qytetarët e Republikës Kosovës e paguajnë më shtrenjtë qumshtin, vajin edhe miellin sesa qytetarët e Gjermanisë. Sot një litër qumsht Kosovë kushton 89 cent, e në Gjermani është 80 cent. Sot një litër vaj në Kosovë është nga 1.69 cent deri në 2 euro, e në Gjermani është 1.19 cent. Dhe sot 1 kg miell Kosovë është 85 cent, e në Gjermani 39 cent. A kriza e ka ka veç edhe Kosovën, a Gjermania nuk po nika për kriz, a vendet tjera nuk po nika për kriz, vetëm Kosova. Në këtë situat, po kërkojmë kur konsumet përdiqëm ditor, janë shtrejtu që të mos e rëndoni kuletën e qytetarët Republikës Kosovës edhe me shtrejtimin e energjisë elektrike. Dhe më lejon... Shtojani një minutë deputetit. Dhe më lejoni krejt në fund, kur një qeveri dhe një politikan me pak dignitet dështon të i realizoj premtimet e ti, ai dorhiqet. Dhe kjo qeveri nuk e ka mandatin me e shtrajntu energjin elektrike. Dhe nëse vërtet dëshiron me e mbrojt dignitetin, atëre duhet të dërhiqet dhe të i hap rrugë e të vendosë sovrani se kush duhet të odhesh dhe kush i ofron qytetarve një udhëheqje pa e shtrajtu energjin elektrike. Duket se për shumë kanë këtu kjo nuk është të tem interesante, po bazu në këtë tem i keni marë 50% dhe atë 50% shime nuk e keni. Prandaj, nuk e keni mandatin me e shtrajtu jetën e qytetarve dhe me ja vështirësu jetën atyre sepse keni ardhë për shtetë me premtimin se keni me lesu jetën e qytetarve dhe i keni mashtru. Tash fjallën e ka dritën Selmanaj. Faleminderit kryetar, shumë të nderuar koleg deputet. Në fakt unë sot nuk ka që kisha shumë dëshirë të flisja për këtë temë, sepse duke tepë shumë me fokus më tepër profesional, dhe dëshiroja të ndëgjojnë nga qeveria, pse kemi ardhur në kjo situatë. Por normalisht se unë zita për të folë, kur e shoh edhe reagimin e qeverisë qarshi zërit opozitar. T'ju them drejtën, ne nuk jemi këtu në qëllim vetvete, pse jemi deputet, po flasim ne më ndikuj. Dhe nëse kishu mendu për vota, na si çdosh me thirr hiç fare këtë seancë. Sepse kjo kështu na intereson neve nëse kishu mendu për vota. Rritni çmimin, sa problem. E shihni pas një muaji ku do shkojnë faturat njerëzve dhe shihni pasojat dhe reagimet e tyre për juve. Por kjo është shqetësim real yni. Shqetësim real i njerëzve që na kanë votu. Dhe unë jam i sigurt që është shqetësim edhe i familjeve tuaja. Sepse me mendu, me rrit çmimin e energjisë elektrike, madje edhe 100%. Kjo që jo nuk është popullore, po është antipopullore dhe është kundër interesave të njerëzve në fakt që jetojnë këtë vend. Të kthehemi pak në retrospektiv 20 vjet në Kosovë. Unë kam bindjen që të gjitha partitë politike duhet pajtohen me diçka. Kemi dështu dhe faju është i se cilit pre nesh. Nëse sot akoma pas 20 vjetësh flasim ne për termocentralet që janë ndërtu në vitet 60 dhe 70 dhe i kemi eduku njerëzin Kosovë që është Kazani, a ka rrjedhjen Kazan, ta është fundmi që është Bojleri, që është Filteri, që është Lopata, po kjo është merri në fakti politikë bëmjes 20 vjeqare në Kosovë. Ka dështu projekti Bilfinger? Ka dështu projekti Kosovës Re? Ka dështu projekti Kontor Global? Dhe tash po e dështojnë edhe gazin. Dhe nuk jeni pa faj, levizave të vendosje. Po thuaj se gjitha këtu, me orë të tana keni organizu konferenca për media për ti kundështu këto. Dhe përfundimi, emrusi për bashkët i kësaj është, Kosova s'ka kapacitete mjaftueshme për të prodhuar energji,
dhe duhet të pranojmë gjithë. Kartoni kuq është për gjithë ne. Dhe duhet me na ardhur turp si klasë politike ndaj njerëzve që na kanë sjellë këto. Turpi është mbi neve gjithëve. Përfshir edhe juve që sfundmi po provoni me çdo kusht minal edhe projekte reja gjeneruese që mund vinë nga si rezultati gazit që vjen në Kosovë. Dhe tani 20 vjetë dështimi tonë të përgjithshëm, të gjithë klasës tonë politike, kërkesa për njerëzën në Kosovë ka qenë kështu, mos nxehuni, mos ngrohuni me dru, sepse po shkatrohen pyjet. Dikur erë një klasë tjetër në politikën për shtetë, tha, asë shumjurin mos të shfrytëzoni, sepse po ndodhët ambienti. Dhe kur njerëzit metën pa alternativë dhe u drejtun ka energji elektrike, tash pëdhuni, jo, zbanë energji elektrike, se jafë shtrejtujmë 100%. Unë, derum kolegë deputet, në blokun ku banoj, në rrugën C, janë dikun 50 familje. Asë nuk kemi ngrohe qëndrore të qytetit, asë nuk kemi ogjak të ndërtum për të shfrytëzu mundësi tjera për ngrohe. Të vetëm në mundësi e kemi rrymën, energjin elektrike. Dhe tash nëse qeveria e shtrejtojnë këtë, besomni, nështë ta unë mund t'ja dalë, sepse rruga deputetit është bukur e dinitetshme, por pjesa dërmuese t'yre njerëzve, vështirëshe mund t'ja dalin. Dhe kur thotë kryeministri këtu, shumica e njerëzve në Kosovë nuk e di, nuk e kanë ditë katër vitet e fundit sa ka qenë fatura, e kjo është turp me e thonë, besomni, unë jo njerëz, shumë familje që fillim mujtë, kur e morin pagën ullën dhe bashkë me bashkëshorten e ti, i dojnë, sa për rrymë, sa për ujë, sa për shërbime tjera dhe sa ju ngelin për bukë. Nëse kryeministri nuk e ka ditë se jeton në shtëpi me qira dhe nuk e di kush ja paguon qiran, është problemi i tij, po jo i popullit. Njerëzit e dinë në centa sa ka kushtu dhe tash kur ofrohet kjo ofertë, tash kena më jashtë dhënë 100%, është trishtim për ta. Besoni që është trishtim për ta. Dhe unë tash nuk them që faji është i mrenshëm se po shtrejtohet, o jo, e kuptoj. Është faji më te për jashtëm, faj yni është të s'kemi ndërtu kapacitetet të reja, dhe është i përgjithshëm, i gjithë dhe neve. Por, qka është qeveria? Qeveria është për të ofru alternativa kreative, jo në shpinë qytetarve, por për kundrazi, mi alecu jetën atyre. Dhe unë pak po befasohu me qasin juj, sepse po analizoj, si është e mundur levizave të vendosje, një parti e cila është ndërtu dhe krejt angazhimi saj ka qenë bi qasje populiste, të merë një vendim të tilë krejtësisht antipopullor. Dhe po i mendoj kështu, dy arsye, ose nuk po dini, ose po mendoni kështu, pa ditunin tonë që a faturojmë popullit, sepse popullin po arrim të mashtrojmë. Gjejmë një mundësi tjetër dhe mashtrojmë prapë, sepse kështu e mashtrum. Po e keni gabim, vërtet e keni gabim. Nëse nuk dini, pa të shumë propozime kreative, se si mund gjinde në ato 20 milion të cilat pas kanë betë pa u realizu, thëmë kuptimin e gjetjes ati fundi për me mbulu këtë, ju në thatë para disa kohë që Kosova ka një bum ekonomik, pa e merë shembol të ashe venë tjera, dhe Kroacia, ma ti po e kalujmë një Kroacin, pa 20 milion nuk e kemë probleme i gjetë, nëse kemi arritë këtë, ose ka një mos komunikim të logikës, ka një prerje të pakuptim. Ka një paradoks këtu, ju deri tash thuni që energjia elektrike në Kosovë ka qenë shumë e lirë. E si është e mundur që energjia ka qenë shumë e lirë, ndërko që Keci ka deklaru për 3 vite fitim 87 milion. Si ka mujtë me fitu kjo kompani private në një vend ku tarifat kanë qenë shumë të lira, ishdo është fitimi me qenë shumë i ullë. Ma dhe vetëm për një vit, ka deklaru fitim bi 30 milion. Ka një paradoks. Nëse unë s'po di, ta kuptoj këtë, Ministri Financa, mi dijen i ti, dhe profesoresha që Kryeministri thoshtë mund që mbaj ligjërata, nështë ta mund në qesin në një teren tjetër ku mund t'i kuptojmë pak më mirë këto. Kryeministri nga ona tjetër, kërit këto kërkesa të njerëzve, kërkesa reale, filloj t'i shuaj fantazi, filloj t'i shuaj dëshira. Zotë Kryeministër, unë kudo që je, Lëvizjave të Vendosje, partia cilën ju e drejtoni, është ndërtu mbi fantazit, ka vepru mbi fantazit. Bashkimi Kombëtar, Flamuri Lara,
demarkacioni, reciprociteti, kanë mjetë vesh fantazi, s'po përputhen fare me realitetin. Dhe naftoj neve që të vim tokë, të bim për tokë dhe të flasim për tokë. Jo, ne mund të themi sot kryeministrit, mirë se erdhe në realitet kryeministri, mirë se erdhe në tokë, sepse s'pas ke qenë askund. Nësë nuk e ke kuptu, dhe i sot, realitetin këtu, dhe tash kur ke aty, po e shetë që bashkimi zbëhet, sepse kushtetuta s'po lejoj ka. Reciprociteti zbëhet, sepse mbi shtatë ndërkombëtarë s'po na lejojnë. Nëse demarkacioni nuk bëhet, sepse ka një marrëveshje ndërkombëtare. Dhe tash ti vjen situatë, po s'pas na çare pa arritur rrymën, sepse bursa ndërkombëtare ka ndryu, jo, kryeministri, mirë se erdhe. Mirë se erdhe në realitetin ton, i cili është shumë i hidhur. Prandaj ne në kuptimin e plot fjalës, pa me dëshirën më të madhe, po uroj dhe po lut për unitet. Po kërkoj që vërtit gjejmë zgjidhje kreative, ta ndalojmë këtë vendim i cili është i dëmshëm për njerëzit që jetojnë në Kosovë. Nëse ju keni menduar që dikur ka nik njerëzit për shkak qeverisjes së keqe, kujtojeni përgjithmonë, kujtojeni përgjithmonë, vetëm në muajin dhjetor vitit kaluar 57.000 aplikues të ri për vizë gjermane të prit përgjigje për me ikë prej Kosovës. E nëse ju ja shtrejtoni edhe energjinë elektrike, a diçka i thoni njerëzve? Këtu jetë nuk ka. Atër kjo më zirë në konstatime kështu, a mos po do një krizë sociale dhe për me rëzu vetën, se rëzatë këtë një krizave, sepse nuk ka logik tjetër, një qeveri e cila provën 100%, 200%, shtrejtoj energjin elektrike, që i prejkë drejt për drejt kuletën e njerëzve, këtu kam problem serios në kuptoj. Logika e shëndosh nuk e kuptojnë këtë. Faleminderit. Fjallën tash e ka deputeti Hajdar Beqa. Falënderit kryetari i kuvendit, të nderuar kolegë deputet, për fasus në këtë rast ministra që jeni prezent, nderuar qytetarë të Republikës Kosovës. Realisht, mua, kërë dëgjoha kryeministrin, tha unë nuk jam magjistor, por jam kryeminister. Po lunë me dy standarte, zëti Kurti se në fushot, po është me të vërtet një magjistori mirë, edhe në 2019, po edhe në 2017, edhe në 2021, kurse kur po vjen me implementu atë magjin që ka thonë fushot për kove shtërsi, sepse është bukur problem me menagju me shtetin. Ne jemi mbledhë sot në këtë zonës të jashtëzakonshme, tëftuan nga opozita në këtë rast me inicimin e partiz demokratike për diskutuar një qeshtje jetike për qytetarë të Republikës Kosovës. Kem pas një lajmërim qeverisë për ngritjen e çmimit energjisë elektrike. Kur thom lajmërim, është sepse para lajmërimi ka ardhur më herët nga kryeministri Kurti. Kurti pa thënë se qytetarët duhet të zgjedhin ose terrin ose rritjen e çmimit energjisë. Një gjë e tillë tha dhe sot, tha jo në tri opcione, tha është opcioni i reduktimit, është opcioni i rritjes çmimeve dhe opcioni, tha, i do të imbulimit shpenzimeve. Po preferon qeveria që të rritën çmimet dhe fatkesisht mungesa vizionit qeveris është që po kërkon zgjidhje prej qytetarve që ka me bo sepse na nuk kemi zgjidhje. Unë mendoj që është shumë gabim ky vizion politik i qeveris në lidhjen me krizën energjetike. Ose thjeshtë zoti kryeministër tha ose kurseni rrymën ose rjedhimisht mos u ngroni e privonin nga jeta normale juaj, ose në të kundërtën do të paguni me shtrejt energjinë elektrike. Kështu kryeministri Kurti kërcnoi qytetarët e Republikës Kosovës me reduktim të energjisë elektrike dhe me shtrejtimin e faturave të energjisë elektrike. Në fakt, edhe ashtu ndodhi. E solli terrin dhe të njëjtën kohë, bazë raporti zyres regulatorit të energjisë elektrike, zyret të cilën e bordin e saj kemi zgjedhur në këtë kuvend të Republikës Kosovës nga mazhuronca, është bërë propozimi që të dyfishohet çmimi i energjisë elektrike për gjithë ata konsumatorë që shpenzojnë mbi 600 megawatt energji elektrike në orë. Për mendimin tim, kjo është jo drejt dhe është jo kushtetuese, sepse Nuk është drejt që të kemi çmimet të ndryshme apo shumica qytetarve të mbulojnë në këtë rast humbje të
atyre të në këtë rast të humbjet edhe të kecit, në këtë rast kecit, edhe humbjet apo shpenzimet e bizneseve, apo edhe të pjesëve rift të cilën jemi të mbulu që disa vite, në veçanti edhe në vitin e fundit, ne pja faturojmë edhe humbjen e pjesën e rift të Republikës Kosovës në këtë rast. Unë nuk e kom pa shumë, ma shpesh zotin do të mundohem më shkurtue, shpesh zotin kryeministër kur ishen të në opozit, thoj ke mos harroni se 18% e popullatës në Republikë Kosovës jetojnë me ma pak se 2 euro. Ky standard është edhe ma si ka ardhe zoti Kurtin qeveri, mu më shetson shumë rasti që mundohemi t'i fajsojmi të tjeret, kurse nuk kemi një plan konkret qka që qeveria Republikës Kosovës për 3 vite të arshme, nuk e shojmë një plan konkret të ministrisë në këtë rasht të që ka të bëjmë energetikë, në këtë rasht që kemi dhe ministrën këtu, nuk kemi strategji komtore, nuk kemi strategji nacionalit, njëtën ku fajsojmë të kalumen, njëtën ku nuk kemi projekte për të ardhmen, e fajsojmë i thujmë e kështu ka qenë dhe në kalurën. Është e pa vërtet, sepse është e vërtet që problemi me blokun A, B, edhe me gjitha blokët atje ka qenë dhe në kalurën, po ka pas remontet planifikume, si që atje në fund. Aksionori ka pas një mbikëqyrje ma të rigoroze mbi asetet e veta, në këtë rast se qeveria duhet të bëj një mbikëqyrje rigoroze mbi institucionet e gjeqse, në këtë rast e mbi kekun, po në këtën kod duhet të shikoj edhe kontratën që kemi me këtë, sepse ne kemi posur gjatë këti viti, kemi posur shpeshe shkputje të energjisë elektrike nga këtë, edhe pa paralajmërim, dhe në kontratë ka të qartë se si duhet të zbatuat të kontrata. Njëtën kohë, në bazë të raportit të publikuar të ZRS, të cilën qeveria në parim e kam shtetë, shtresa mes me qytetarëve të Kosovës, të cilën janë shumis, do të paguajnë haraç tash edhe me erët, a për oligarket, do të paguajnë për pjesën veriore të Kosovës, po do të paguajnë dhe humbjet të cilat e kosti në këtë rast e ka keci përgjësi të mbuloj. Kurse e kem dhe një hipokrizi konsideroj përveç që pikrasojmë Republikën e Kosovës me Gjermonin apo me shtete tjera, Zvicrën, Austrin, që edhim standarti ju, ko standarti jonë dhe ko standarti tyre, njëtën ko duhet kemi parasysh se ndoshta edhepse janë gati një më të mujtë soj qeverie, ndoshta lojmi poru kun me qenë rritja e pokës minimale që s'ka ndodhë, apo rritja pogav, apo zhvillimi ekonomik, apo me po një indeks të ecjes për pora, po lojmi poru është që si ta varfrojmë edhe me tepër qytetarin e Republikës Kosovës, si cili edhe shtu po balafaqohet shtu me probleme, shtu edhe pandemin këtë rast. A ka analizu qeveria, ministre, që qita qytetarët se shpenzojnë mbi 600 kW energji elektrike, po flasë për këto mujtë që jemi dimrit, sa është përqindja këtyre qytetarëve? Unë e kompon raport që konsideroj që në koincidon, po unë mendoj që është një përqindje shumë e modhe dhe mendoj që qeveria duhet me ofru zgjedhjen dhe ne nëse mundem me bu një argat në këtë rast e në interesat qytetarëve është mire të bojmë. Në onën tjetër kemi një justifikim në juaj në lidhje me krizën energjetikës përveç që është që sharake, një kosisht paracet për pjekjen e qeveris për të shfajsu vetën për mes kinëse gabimev të tjerve. Diskursi i kryeministrit është kë, nuk po mundem të bëj sepse e kom gjetur kështu. Nuk është e vërtet kryeministr se ke gjetë si dohotën me fornizim të energjis elektriken këtë gjendje. Ne kuptojmi që bursa botërore ndikon, po strategjit e shtetet rajonale kanë qenë me ku, kanë morë mosa me ku. Për kundrazi në nëveqen e po shtetev tjera, ose të partiz demokratike, qmimi i energjis elektrike për kilovat të energjis ka qenë 0.6 cent. Kur ishte 6 cent, zoti Kurti delke dhe thoi kjo është një qmim shumë i papërbalushëm, është një qmim i shtrejt, ne flajmi qëmyr, kemi energji mundshme për me edhe tri për trishme dhe nuk pishtim shfrydzim. Kurse tani e kem një propozim 21 cent.
e kem për qita që shpenzojnë 1600 megawatt. Andoj sot pëthuni edhe ju, edhe zoti Kurti, që kjo qmim është normal, qmimi ka qenë i ullë, aqë sa i lirë ka qenë të qmimi rrymës, sa që shumica qytetarve nuk e kanë kuptu sa qmimi. Kjo është për t'i vlerësu qeverit e kalura nëse kanë post një ofrim të një shërbimit për qytetarët në një qmim shumë të lirë. Jemi vetëmi vend thash në rajon që nuk kemi post nëj levizje, apo nuk kemi post nëj agent alternative. Në bazë zyres regulatorit, ta shpi referohem asoj, që ma volë kena mu balafacu, ndoshta edhe me arbitraj, sepse ka ep shumë autorizime, janë diku 800 megawatt energji, 3x3 në Republikë të Kosovës, në dispozicion cilat nuk pëshujmë se qeveria që një vit që është pushtet që ka në jaqin konkrete si do të ndubë me këtë gjenërim të energjisë. Njëjtën ko, ne pom u buni remont Kosovën B, gati se vese se shpalli ditë feste kryministri, realisht remont e kem posë gjdo vjetë, ka me posë, herë ka me kunë funksion, herë ju funksion edhe bloki A dhe bloki B, sepse ne dim gjendjen e tyre, po nuk e kini përkro e zhvillimin e Kosovës me konë këtë rast kur ka qenë projekti Kosova Re, ndoshta me ju pa dëgju juve, ende ishim ka shkojmë ka qafthona apo ga puka në Shqipëri, sepse nuk ishim pas kapacitetin nga kjo qeveri për me bu projektet moja. Njëtën ko, në bazë informatav që i kemi që janë zyrtore, Keci i ka bërgj 61 milion euro i ka bërgj Kekut. Njëtën ko i ka bërgj kostit për i bishkur 30 milion euro, që i bjen dikun 100 milion euro. A ka morë nëj mas qeveria Republikës Kosovës për këta bërgjli që i ka në këtë raste që i ka në asetet e juve ku ju i një aksionar 100% dhe me ndoj që mas pori është mirë mi mledhë këto bërgje, atër me shku mi varfru qytetarët me tutje. Kjo kërkojnë nga ju që të bëni një zgjidhje për qytetarët dhe mos t'i ngarkoni qytetarët në këto ditë të vështira të janorit, edhe ashtu ju ngarkun me pandemi dhe me gjendje shumë të rëndë ekonomike dhe me shpresën e humbur nga ona juaj. Fjallën e ka deputeti Isak Shavani. I ndëruar i kryetar, të ndëruar kabinet qeveritar, të ndëruar deputet, të dashur qytetar. Në fund të vitit të kaluar, këtu në është thënë se nuk do të ketë krizë energjetike, por kjo krizë është prezente tashme. Është fakt që ka disa vite që nuk kemi pasur krizë energjetike dhe nuk kemi pasur ngritje të çmimit të rrymës e as dëgjim të zhurmës e gjeneratorve. Kove të fundit po kemi ngritje të çmimeve pothuajse të gjithë artikujve elementar jetësor. Andaj, nëse kjo i shtuat edhe ngritja e çmimit të rrymës, atëherë ky shtër ngarkim për qytetarët është vështirë i përballueshëm. Po shpresojmë si brenda 2-3 muajve do të kemi më të mirë dhe me këtë do të kemi furnizim stabil të rrymës, vetëm duke shfrytzuar kapacitetet tona. Andaj mos të nxitojmë me shtrëngtimin e rrymës. Nëse kjo krizë energjetike do të zgjatë parafërsisht 2-3 muaj, qeveria duhet të ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme që të mos ketë shtrëngtim të rrymës. Këtu është raportuar se ka rritje të hyrave buxhetore më shumë se në vitet e kaluara, çka është për t'u përshëndetur. Andaj qeveria e Kosovës po ndon mjete për pagesën e rrymës së qytetarëve të Mitrovicës së Veriut. Andaj pse mos të ndaj mjete edhe për qytetarët e të gjithë Kosovës dhe atë vetëm për këta 2-3 muaj sa pavarësisht mund të zgjatë kjo krizë. Nëse nuk gaboj, propozimi për shtrëngtimin e rrymës është i planifikuar të zgjatë diku deri në vitin 2023. Të nderuar qytetarë, deputet, mendoj se këtu kemi të bëjmë me hedhje të hirit të syve. Pse po e them këtë? A më tregon do kush a ka ndodhur do njëherë kur ka pasur një rritje të çmimit të rrymës që pas një kohë të kthehet si s'ka qenë? Jo, kjo nuk ka ndodhur. Çmimet kanë bëhet me rritje të përhershme. Shqetësimi im ka të bëj edhe me këtë. Si thuhet në popull, nuk e kam gajle që minimi kaloj në përmustaqe, por e kam gajle që pëjmëson rrugën. Friksuam se edhe shtrejtimet e tjera dhe të vazhdojnë edhe në të ardhmen. Këtë qeveri ka filluar tashme të veprojnë në kundërshtim me premtimet e tyre elektorale.
ka filluar të veproj edhe në kundërshtim me programin e saj qeveris 2021-2025. Asnjëherë të vetme nuk është premtuar ngritje e çmimit të energjisë e madje nuk figuron as në programin e saj qeverisës. A daj të nderuar kabinet qeveritar, mos vazhdoni të vështërsoni jetën normale të qytetarëve të Kosovës, duke futur në një kataklizm të shtrëngimeve zinxhirore në vend. Kam disa rekomandime për qeverinë e Kosovës. Të bëhen riparimet me kohë të termocentraleve gjatë verës, për arsye se ka më pak shpenzimet energjisë. E mos të na ndodhë që në pikun e dimrit të bëhen riparime. Dalja nga sistemi bllokut B dihet sa ka kushtuar buxhetit të Kosovës. Gjatë planifikimit të pohartimit të strategjisë afatgjate për energji, të merren në konsiderim të gjitha kapacitetet të cilat i ka Kosova për termocentralet, për hidrocentralet, e në veçanti të shërtuat mundësia e energjisë me erë, asaj solare dhe të tjera. Në bazë të disa informatave, qeverisë e Kosovës për i drejtohen investitor serios për të diskutuar për mundësine investime deri në qindra megawatt për të prodhuar energji vetën në përmes erës. Andaj i rekomandoj qeverisë apo Ministrisë përkatëse të shqyrtoj kërkesat e investitorve dhe nëse është në interes të Kosovës të koordinoj aktivitetet për një zgjidhje të pranueshme. Para pak qastësh më dërgoj një mesaj edhe një veteran i ushtrisë lirimtare të Kosovës, i cili thotë se e ka pagën 170 euro. I ka 5 antarë të familjes, edhe i përshkruan. Për një muaj merr 50 kg miell 28 euro, 7 shishe vaj, 60 kokra vezë, 5 kg djath, kaçika 15 euro, sheqer, çaj, kryp, edhe shërbimet komunale i përshkruan dikon 382 euro. Thotë se nëse edhe shtrejtimi rrymës bëhet, si do t'ja dalë. Të nderuar qeveri, të shfrytëzoni të gjitha mundësitë për rritjen e pagave dhe pensioneve, sepse shtrëngimi i rrymës do të rëndojë edhe më shumë mirëqenien sociale të qytetarëve dhe pabarazinë qytetare, veçanërisht në kohën kur edhe ashtu të gjitha çmimet e produkteve primore të konsumit janë rritur. Duke mos zgjatur më shumë, kërkoj të filloni bashkëpunimin e sinqert me të gjitha grupet relevante e profesionale dhe bëni zgjidhje, sepse për atë ju besuan qytetarët dhe mos lejoni ngritjen e kostes së jetës së qytetarëve. Pra, mos e shtrëngtoni energjinë për qytetarët tanë, por gjeni zgjidhje të pranueshme dhe të qëndrueshme, sepse kjo ka mundësi të bëhet. Edhe unë si shumë deputet parafols jam kundër ngritjes së çmimit të rrymës. Faleminderit. Tash e japim fjallën deputetës Florit Zeynullahu. Faleminderit kryetar, të nderuar kolegë deputet, të dashur qytetar të Kosovës. Si deputete e Kuvendit të Republikës së Kosovës, sot me keqardhje më duhet t'ju them të gjithë qytetarve që kryeministri Albin Kurti dhe qeveria e tij sërish i mashtroi duke u trefishuar çmimin e energjisë elektrike dhe gjithë kjo veç pas një viti qeverisje. Të dashur qytetar, besoj se të gjithve ju kujtohet kur Albin Kurti dhe vartësit e ti dilnin e vajtonin rrugve të Kosovës, gjoja për interesat e juaja duke brohoritur se Kosova ka çmimet më të larta të energjisë elektrike në rajon dhe në Evropë, dhe në zgjedhjet e fundit ju mashtroj se duke thënë se posa të vi ajë në pushtet, ajë dhe të ullë çmimin e energjisë elektrike. Por ja qëfar bëri tani që u vesh me pushtet dhe ullë në koltukun e kryeministrit. Së pari, ju la në terë, në mes të festave të fundvitit, për t'ju treguar se ai disi edhe mundet me siguru energjinë elektrike, por kur e siguron atë, atëherë ajo do të kushtoj tre fish më shtrejt. Të gjithve na kujtohet fundi i vitit që lan pas, ku Kosova u mbush me bashkat vetar, të cilët e panë me sytë e tyre terrin që ka ploj Kosovën nga kjo qeveri. Një dekad pasi ishin harruar reduktimet dhe gjeneratorët nuk përdoreshin më nga askush. Me javë të tëra, qeveria Kurti dhe vartësit e saj politik në Kek e Kost u dërgonin qytetarve mesazhe për gjoja intervenime në rjet, duke mos u treguar drejt se në fakt kishin dështuar të sigurojnë më parë kontrata për import të energjisë. Të dashur qytetar, gjatë funditit, kur të gjithë qëndruam në terë, asnjë prishje në rjet nuk ka pasur, por kjo qeveri e papërgjeshme dhe udhëhequr nga amatorët nuk ka siguruar energji kur ishte paralajmuar për krizën globale. Dhe kjo është e vërteta e vetme.
Arsyeja e reduktiveve ishte papërgatitja për rritjen e çmimit të energjisë. Dhe ja ku jemi. Pak javë pas vitit të ri, në kohën kur temperaturat e dimrit shënojnë minus 10 gradë, qeveria dhe varësit e saj në regulatorin e energjisë vendosin të rrisin çmimet mbi mesatarën e vendeve të bashkimit evropian. Rritjen drastike të çmimit të energjisë u munduan fillimisht me propagandë të ulët të arsyetojnë duke thënë se nuk i prek shumicën e qytetarëve. Kjo me arsyetimin e tyre se rreth 70% e ekonomive familjare shpenzojnë nën 600 kW. Ky pra, jo që ishte mashtrim, por edhe hipokrizi. Kjo qeveri amatorësh harron se qytetarët që jetojnë këtu, se cili prej tyre e di mirë se sa shpenzon energji gjatë vitit, dhe statistikat mashtruese nuk mund të abindin askë. Qeveria Kurti ka futur në këtë statistik 10,000 shtëpi e apartamente të qytetarëve tanë që kam pronat të tyre në Kosovë dhe jetojnë në diasporë. Ata që nuk mund t'i hargjojnë më shumë se 600 kW energji elektrike për 2 avë pushime në Kosovë. Por shkoni pyetni qytetarët që jetojnë këtu në Kosovë për 12 muaj dhe e shihni mesatarën e shpenzimit. Ajo që e bëjnë edhe më shqetësuese gjendjen është se prej sot, shumica e fëmijëve të Kosovës dhe njëri prind i punësuar si rezultat i pandemisë do të detyrohen të qëndrojnë në shtëpi gjatë gjithë kohës dhe rrjedhimisht do të detyrohen të ngrohen me energji elektrike tashmë shumë më të shtrenjtë. Pra të dashur qytetarë të Kosovës, kjo qeveri që erdhi në pushtet me premtime boshe se do të ulë çmimin e energjisë elektrike, jo që nuk e bëri këtë, por përkundrazi i trefishoi çmimet dhe këtë do ta vërejni secili prej jush muajin e ardhshëm. Dhe që atëherë mund të japni gjykimin. Faleminderit. Dhe e fundit prej deputetëve për të diskutuar, deputetja Eliza Hoxha. Faleminderit, kryetar. Me gjithë se jam e fundit, po mundohem nështa jo me e përfolat se çka ka mendu me folë në këtë hapësir të debatit për energjin dhe sfida që i kemi të gjithë pa dalim, por edhe nxitur nga ajo se çfarë u diskutua dhe nga qeveria në kuvend sot. Po e nis me një fjali të kryeministrit Kurti më 26 shtator 2019, i cili thot se çmimi i energjisë elektrike do të ulet. Dhe kjo nuk është një fjali dosido, është një nga 20 premtimet elektorale të tij në vitin 2019. Unë nuk dua ta gjykoj kryeministrin, fakt dua ta besoj fantazinë e tij, dëshirën e tij që çmimi i energjisë elektrike të jetë më i ulët, që të jetë i përballueshëm për të gjitha kategoritë në Kosovë. Ashtu si sot, që në situatë tjetër kur ai ka përgjegjësi dhe detyrë të japë përgjigje dhe zgjidhje për sfidat dhe problemet që i kemi, unë shoh pazotësi, mungesë idesh dhe guxim për të dalë dhe për të thënë se cila është përgjigja për situatën në të cilën jemi. Kemi shumë ide të cilat na vijnë, qoftë nga ZRE-ja, qoftë nga ministria, qoftë nga qeveria në përgjithësi ose kryeministri, por që nuk ka diçka të prerë se çfarë do të ndodhë me qytetarin e Kosovës nga 29 janari e tutje. Një tjetër deklarim i tij është së voni, me 13 djetor 2021, energjia elektrike është e lirë dhe konsumi është i kollajshëm. Dhe sot e pam të thotë se është aq e lirë sa qytetarët as nuk e dinë se sa është fatura atyre dhe sa paguajnë. Nuk e kuptoj se cila është rruga që do të ndjekin qeveria sot. Në seancën e jashtëzakonshme ku duhej të vendosej për të shpallur gjendjen emergjente për shkak të krizës energjisë elektrike, u tha deklarativisht edhe nga kryeministri dhe u përsërit edhe sot disa herë nga ministria, ose do të ketë reduktime ose shtrejtim të rrymës. E po ne sot nuk kemi ose, ne sot i kemi të dyja, vazhdojmë t'i kemi të dyja, edhe reduktimet, edhe idejmë për shtrejtimin e rrymës. Për mua është pak problematike me kuptu këtë metamorfozën e zotrit Kurti, që tash më duke si një farë krize e ti, sepse diçka tjetër thot, diçka tjetër thot në një ditë tjetër, dhe nuk ka një qëndrim të thukt për një diçka që ne dëshirojmë ta shohim edhe në të folur, por edhe në veprim. Nga se si thuhet, nga e thëna tek e bëra, është një mal i tërë. Kjo krizë identitare duket sepse ai
nuk e ka fare dert edhe kur na mashtron, edhe me fjalë e prap na mashtron, me një deklaratë tjetër dhe prap dy herë na mashtron, tre herë, e katër herë, e shumë herë e uroj të mos na mashtrojë për herë. Mashtron sepse të gjithë qytetarët i konsideron si subjekte që nuk din të mendojnë e të vlerësojnë e të analizojnë, por si një tufë që duhet i bindemi të gjithë ati pa dallim. Edhe kur defishon faturat e rrymës, e edhe atëherë kur neve të gjithë pa dallim fajsohemi se po harxojmë tepër dhe energjia është luks. Ky është diskursi i këtyre që disiplinojnë qytetarët në emër të barazisë. Dhe kur jemi të barazia, gjithsesi dua të ndalem të raporti i zyrës regulatorit të energjisë, e me që sot u tha shumë herë që qeveria nuk duhet të përzijet, përshkak se regulatori është i pavarur, por bordin e të cilit e keni zgjedh vetë ju, këtu në kuvend edhe miratimin e parim e ka bërë vetë Zoti Kurti, e që në bazë të këti raporti i bie që shtresa e mesme dhe e varfër e qytetarëve të Republikës Kosovës, përveç që do të paguaj faturën e energjisë dy fesh më shtrejnë, njëkohësisht do të paguaj edhe për bizneset e mëdha, apo si që quani ju, tash sa ko oligarkët. Po ashtu do të paguaj edhe për pjesën veriore të Kosovës, e në fund do të paguaj edhe për pronarin e rjetit shpëndarës. Qytetarë të Republikës Kosovës, ky është Albin Kurti dhe kjo është lëvizja vetëvendosje. Paratë e qytetarëve të varfër të mesëm u aje bizneseve, serbe në veri dhe pronarit të rjetit të shpërndarjes. U tha këtu shumë herë që neve që sot flasim në emër të qytetarëve, jemi të djathtë e duhet mendojmë edhe për bizneset, por vija ideologjike e të djathtës këtu në kuvend besoj që ishte dashur të pushoj me që ne jemi zëri i qytetarëve pa dallim dhe ajo vjen në shprehje kur ne kemi fokus dhe veprim si qeveri. Rritja e çmimit të energjisë është e papranueshme, edhe për dy rrethana të tjera që disa herë u cituan këtu. Rrethana e parë ka të bëjë me rritjen e çmimit të shportës familjare, edhe çmimit të artikujve në përgjithësi që është diku 30-40%, e ndërkohë që rrethana e dytë ka të bëjë me mos rritjen e pagave në sektorin publik dhe privat dhe mos rritjen e pagës minimale. Prandaj, dy fishimi i çmimit të energjisë elektrike në rrethanat e mos rritjes së pagave dhe mos rritjes së pagës minimale, të cilën Zoti Kurti jo shumë kohë më parë premtonte, si edhe në rrethanën e ngritjes enorme të çmimit të shportës familjare, është barë e pa përballueshme për të gjithë qytetarët e Kosovës. Dua të ndalem edhe një herë tek ajo se çfarë proklamohet në raportin e ZRE-s pavarësisht subvencionimit të qeverisë. Shikojeni këtë grafikon. Një familje mesatare në Kosovë me 60 metra katror në 6 muaj pranverë dhe verë nuk e kalon 600 megawatt. Do me thonë, çdo familje mesatare në Kosovë e paqare, do me thonë, do të shpenzoj shumë më shumë dhe do të hyjë në tarifat të cilat duhet i paguaj dy fesh. Andaj pragu, ose duhet të mendohet të rritet, ose të duhet të gjendet një zgjidhje tjetër. E dyta, edhe në raport, kur thuhet se 60% të banesave, afërsisht, janë te ky 600 megavatshi, duhet ketë konsiderat për banesat që janë të qeta në idenë e përdorimit të përkoshëm, sepse paguajnë vetëm tarifën fikse, dhe llogaria duhet të bëtë vetëm për anëvisrit të cilat janë në funksion. Gjithsesi, e kuptushme me krejt që ka folëm, se kjo qeveri njëherë donë me na disiplinu, mande me na dëshku, e në fund edhe dritën me shtrejtu. Por unë them sot që drita nuk është luks, rryma nuk është luks, dhe nëse kjo ju duket një fantazi e qytetarëve të Kosovës, mua më vjen keq. Më vjen keq, sepse sot një mend, erdi dita me ju pa në dritën e vërtet, pa ide, pa veprime, pa guxim, thjesht duke u ankuar dhe duke u shfaqsuar me të tjerët dhe për të tjerët. Dua të theksoj edhe njëherë se me krejt të bëmat dhe të pabëmat e qeverive të kaluara, roli opozitar i cili në rastet të shumta të projekteve dhe tentativave që kanë qenë për ta zhvillu sektorin energjisë ka qenë po aq i rëndësishëm, sepse në shumë raste, jo vetëm nga e thëna, por edhe nga pengesa që i ka bërë opozita në shumë projekte, pengesa që i kanë bërë në lobingjet për të mos u ndërtuar termocentrali, sot e kanë sjell situatën në të cilën gjindemi. Andaj pa dallim, të gjithë duhet bëjmë punën tonë me përgjegjësinë që na është dhënë nga qytetari i Kosovës. Unë shpresoj shumë që ju nuk keni mi kushtu shumë shtrejt kësaj Kosove. Deputet tjerë s'ka që do diskutojnë.
kështu që propozuesi lirisht mund ta ketë fjalën e tij përfundimtare. Edhe sa i përket po prezentimit të çfarë do dokumenti, mocioni përmbajtësor që ju propozoni? Qeveria i tha të gjitha. Po, lirisht po. Falënderit kryetar, të nderuar deputet, në mbështetje të nenit 65.1 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe nenit 6.1 të rregullores së punës së Kuvendit të Kosovës, Kuvendi i Republikës në seancë të jashtëzakonshme të mbajtur sot me datë 24 janar të vitit 2022, me propozim të grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe të mbështetur nga deputetët të tjerë, propozon këtë draft rezolut. Kuvendi i Republikës së Kosovës obligon qeverinë e Republikës së Kosovës që të refuzojë propozimin aktual të zyrës së rregullatorit për energji për shtrejtimin e energjisë elektrike dhe të kërkojë propozim alternativa të reja që kanë për bazë mbrojtjen e konsumatorëve në vijim. Të shtyhet implementimi tarifave të reja drejt muajve të ngrohtë, në mënyrë që qytetarët të kenë mundësi e zaventimit të energjisë elektrike me burime alternative të ngrojes. Çdo propozim eventual për rritje të tarifave të shoqërohet me normë të reduktuar të TVSH-s në zero, të ndiqen modelet e shteteve evropiane që kanë praktikuar një model të tillë. Të ofrohet sa më parë alternativa afatgjate e furnizimit me energji të qëndrueshme dhe të përballueshme. Në këtë drejtim, të ndërpriten vonesat e parësyshme dhe të dëmshme të qeverisë në lidhje me gazifikimin e Kosovës, një projekt që shtetet e rajonit e kanë nisur tashmë. Qeveria po ashtu duhet të përshpejtojë dhënien e lejeve për nisjen masive të investimeve private drejt sektorit të energjisë solare. Dhe pika 5, Kuvendi i Republikës së Kosovës obligon qeverinë e Republikës së Kosovës që brenda afatit kohor për 15 ditësh të sjellë dhe të prezantojë në kuvend një raport me shkrim për mosbatimin e pikës 5 të vendimit numër 08/01 të kuvendit të datës 06/05/2021 për mossigurimin e procesin e futjes në sistem të faturave sipas ligjit në fuqi të konsumatorëve në komunat përkatëse në veri të Republikës së Kosovës. Faleminderit. Mirë, i ftojmë të gjithë deputetët që të kthehen sall. Do ta votojmë këtë mocion të paraqitur. Do ta votojmë mocionin e cili u paraqit prej Abelar Tahirit. Sa deputet jemi eventualisht? Thank you.
45 deputet janë për momentin. S'kemi kuarum për të vendosur për këta. A e lëmë seancën të mërkurën në orën 10:30? Po dhe, veç pjesa e votimit kam bete. E vazhdojmë të mërkurën dhe pastaj janë pjesë tjera të cilat kemi vendosur në kryesit kuvendit. Urna? Anë 200 ka ja. E pra, në 1:30 mund të mblidhemi të votojmë. Anë. 1:30 mblidhemi e në kasë për këtë vendimin që nuk mujtë me morë. A? Mund të fillojmë e lashtu. Mirë. Shihemi të mërkurën në orën 2.